Mirëmbrëma, mirëmbrëma në televizion, mirë se erdhët dhe sonte në Open, mirë se erdhët në Top Channel. Pas 3 muaj pandemie, jemi në javën e 12 në fakt të pandemisë. Ky është emisioni i fundit i maratonës në Open. Duke filluar nga hëna e ardhshme, ne rikthehemi në regjimin tradicional me transmetimin dy herë në javë, të hënë të enjte nga ora 21 në orën 23. Kanë qenë sigurisht 3 muaj të mbushur me shumë vështirësi, me frikë, me panikë shpeshherë, po mbi të gjitha me sensin e përgjegjësisë të detyrës. Po për gjitha këtë ndoshta do të flasim më gjatë në fund të emisionit. Në fillim të këtij emisioni gjithsesi e vlen të thuhet që pavarësisht se gjithçka nga 1 qershori duket se do të hapet, jeta do të rifillojë, situata nuk është ende aq e thjesht, janë 26 mjek dhe infermier në shërbimin e mjekësisë interne, të cilët rezultojnë të infektuar me koronavirus nga një kolege e tyre e cila po mbahet e shtruar prej 3 ditësh në spitalin COVID-1. Infeksioni brenda këtij shërbimi është shtrirë edhe te 14 pacientë të shtruar me patologji të rënda. U bë dita e tretë që numri i personave të infektuar ka në fakt një trend rritës, kështu që kujdesi duhet të jetë gjithmonë prezant. Gjithsesi sonte në Open do të flasim për politikën, do të rikthehemi politikës me një fokus të veçantë tek opozita. Do flasim për zhvillimet më të fundit brenda saj dhe për sfidat para se cilës ndodhet. Vendimi për të djegur mandatet e 2019-s, mos pjesëmarrja në zgjedhjet lokale, via kuqe e teatrit dhe reforma zgjedhore. Këshilli politik sapo ka përfunduar, ne pas pak minutash ndoshta do të kemi edhe një lidhje drejt për drejt atje, po duam ta fillojmë këtë emision përpara se të prezantojmë të ftuarit me një insert, me një mini reportazh që tregon pikërisht rrugtimin e opozitës nga djegja e mandateve. Ta ndjekim bashkë më pas ju prezantoj të ftuarit e studios. Megjithëse përfaqësues të opozitës kishin artikuluar në fillim të vitit 2019 daljen nga sistemi, pa kush e kishte besuar se në shkurtin e atij viti opozita do të digjte mandatet. Përgjimet e publikuara nga Zëri i Amerikës që ngrinin dyshime për përfshirjen e grupeve kriminale në fushatat elektorale të socialistëve bën që qytetarë të shumë të përgjigjen thirrjes së opozitës së bashkuar në protestën e mbajtur më 16 shkurt për largimin e Edi Ramës dhe krijimin e një qeverie transitore. Një ditë më pas, krye opozitari Lulzim Basha doli në një konferencë për shtyp ku njoftoi vendimin e rëndësishëm. Ndaj kam vendosur t'i propozoj grupit parlamentar dhe forumeve më të larta vendimarrëse të Partisë Demokratike të Shqipërisë djegjen e mandateve parlamentare. Vendimi entuziasmoi mbështetësit e opozitës, të cilët nga protesta në protest mbushën sheshet, sulmuan kryeministrin dhe u përplasën shpesh me uniformat blu. E teksa majoranca nisi të zvëndsoj vakancat me deputetet e rinj nga listat e PD-s dhe LSI-s, opozita e zhvendosi protestën për para kuvendit të Shqipërisë, ku nuk munguan përplasjet fizike mes protestuesve dhe policisë, të cilat nisën të shpërndahen gjithnjë e më shpesh nga përdorimi gazit lotësjellës. Benzin zjarrit i hodhën përgjimet e Bild, ku ish ministrat e Ramës, deputetët, shefat e policisë dhe personat akuzuar nga opozita si pjesë e botës së krimit flisnin për manipulimin e zgjedhjeve lokale të 25 shtatorit në Dibër. Gjatë kësaj kohe, opozita artikuloi bojkotimin dhe bllokimin e zgjedhjeve lokale, por ky skenar nuk u mbështet nga ndërkombëtarët dhe veçanërisht nga amerikanët. Zëvendës ndihmës sekretari i shtetit në SBA, Matthew Palmer, foli për emra të përveçëm duke paralajmëruar Bashën dhe kryemadhin se në rast dhune do t'u bllokojë hyrja në Shtetet e Bashkuara. Pas këtyre mesazheve, votimi në 30 qershor nuk u pengua dhe dita e zgjedhjeve ishte shumë e qetë. Ndërkombëtarët detyruan opozitën të tërhiqet nga një prej zotimeve të saj më të forta, atë për moslejimin e zgjedhjeve të 30 qershorit. Pas kësaj date, Basha nisi takimet për prezantimin e alternativës qeverisës së TPD-s dhe denoncimit të kryebashkiakëve të rinj, të cilët, megjithse nuk kishin kandidat përball, sërish disa prej tyre ishin për zgjedhur me të shkuar kriminale. Pas denoncimeve të opozitës, mandatin e humbën Valdrin Pietri dhe Agim Kajmaku. Fatkeqësisht në fund të muajit nëntor, një tërmet i fortë dha një goditje shkatrimtare disa qyteteve në vend, duke shkaktuar 51 viktima dhe dëme kolosale. Kjo bëri që opozita të solidarizohet
dhe ta lindë më njanë retorikën politike, duke thënë se propozimet e saj nuk u morën asnjëherë në konsiderat nga kryeministri Rama. Edhe gjatë këtyre muajve, opozita bëri disa propozime, por sërish majoranca nuk i mori parasysh. Nëse ky pushtet do të shkojë deri në fund marrëzisë për të ndezur zjarrin tek teatri, le ta presin popullin tek çdo institucion i uzurpuar, le ta presin zjarrin nga Surreli tek qendrat tregtare dhe objektet luksoze të oligarkëve të lidhur me krimin organizuar. Por prishja e godinës së teatrit kombëtar nga qeveria dhe bashkia e Tiranës në datën 17 maj bëri që përfaqësues të opozitës të dalin nga karantina dhe të rikthehen në protesta. Tani mbetet për të parë nëse aksionet në vijim të opozitës do të jenë si gjua radikale e kryedemokratit Basha, nëse do të prekej teatri apo si pjesëmarrja në këshillin politik, ku analistët politikan flasin për një pakt mes PD-s dhe PS-s për sistemin zgjedhor. Ky ishte rrugtimi opozitës nga dike e mandateve në 2019-ën si paso, po ndërko me njerë ju prezentoj të ftuarit e mbrëmjes e sot, me mua është Grida Duma, ishtë deputet e Partisë Demokratike, mirë mbrëma, mirë se erdhët, janë analistët Andi Bushati, mirë mbrëma, falemderit që e me mua, Nertan Seamini, Exit Pikat, falemderit që këthehesh në Open, ishte parashikuar në studio edhe Petrit Vasili, sa po ka përfunduar këshilli politik, sa po të mbri do të a prezentojmë, ishte prezent në këshillin politik, dhe me që po flasim për këshillin politik, nëse e kemi regjia ende lidhjen drejt për drejt atje, me sa di kanë qënë dherë në të momente duke folur disa nga përfajsuesit e Tryezës. Jo, sa po kanë përfunduar artikulimet e tyre. Okej, dakord, pas pak minutash do të kemi në lidhjet të drejt për drejt edhe Ergys Mërtirin, e kam regjia në të moment? Ergys Mërtirin, okej, shumë shpejt do të kemi, sociolog, aktivisti shoqërisë civile, sigurisht i vëmendshëm shumë ndaj politikës. Në pjesën 2 të emisionit do t'i dedikojmë pak minuta edhe situatës në Kosovë, edhe atje situata nuk është pothuajse e kthjellët, por këtë do të flasim më vonë. Zoja Duma, në takimin e kryepositarit Basha me ambasadorin amerikane u fol për të ardhmen dhe jo të shkuarën. Duket sikur mbi çështjet e të shkuarës ra terri, ku vajtën çështjet dhe akuzat manipulimi zgjedhjeve, përgjimet, blerja e votave, protesta, bojkoti zgjedhjeve lokale. Unë nuk e shikoj ashtu. Unë e shikoj që në këtë moment ne kemi hyrë në logjikën time në zonën e nxehtë. Pa diskutim që në këto muaj ku reforma ndrejtësie, reforma elektorale dhe qeverisja më e keqe drejt varfrimit njerëzve ka arritur në pikën kulmore, pa diskutim, Partia Demokratike fillon dhe formson me më shumë theks atë që është alternativa zgjidhëse dhe konstruktive për të ardhmen. Unë besoj që e gjithë platforma denoncuese, platforma dekriptuese një realiteti të errët për shqiptarët, nuk ka ndaluar asnjë moment nga Partia Demokratike dhe e vetmja gjë që duhet parë tani është të shikojmë nga e ardhmja në kuptimin e të ndërtuarit të një alternative qeverisë e cila është tek dera apo tek porta dhe që shqiptarët presin vetëm zgjidhje. Presin zgjidhje, nuk ka asnjë më dyshje dhe dyshim nëse kemi arritur apo jo të tregojmë qartazi se në çfarë maskarade po jetohet në këto momente, nga pikpamja e varfrisë, apo nga pikpamja e shtetit të rënë, apo nga pikpamja e mungesës institucione, apo nga pikpamja e pamundësisë për të ndërtuar të nesërmen, nga ai që është bëjmë pamunduri dhe tek ai që është i munduri në patjetër, do kemi mundësi të emisionit të flasim për qeverisjen, ajo që shikoj dhe më duket një perspektivë shumë e nevojshme, shumë e domosdoshme, që tashmë të flasim për të ardhmen. Absolutisht nuk besoj që kjo do të evitojë ndonjëherë të parit nga e shkuara për të mos përsëritur dhe për të mos falur asgjë e cila nuk tolerohet më. Po si do ta bëni këtë dhe çfarë garanci e keni marrë që ndryshuat që ndrim? Nga djegja e mandateve, bojkoti zgjedhjeve të 30 qershorit, dy aksione shumë të forta, ndoshta ekstreme, mund t'i quajë dikush, tek shkuarja në zgjedhjet e 2021-shit. Unë besoj që ardhja në pushtet me votë është një prerekuzit edhe është një bazament që nuk mund mendohet ndryshe. Në pushtet do të vihet me votë. Që e gjithë betejë ka qenë për zgjedhjet lokale nuk e mendonit kështu?
Pa diskutim që ne mendonim që e vetmja mënyrë për të siguruar votën e lirë është të luftonim jashtë sistemit. Dhe besoj që i thtarë dhe mbështetës të kësaj politike radikale që e kuptonin qartazi që me këtë kryeministër dhe me Ramon kryeministër nuk mund të realizoheshin absolutisht qëllimet e votës lirë, qëllimi i numrimit, qëllimi i demaskimit normal të, dhe me transparencë të realitetit, është një gjë e cila tashmë është një gjë që nuk dua, mendoj që është përsëritse, ëh. Pra, çfarë ndryshoi? Nuk ndryshoi asgjë. Ne menduam që jashtë sistemi ka tjetër vlerë goditja e një establishmenti i cili bazohet vetëm te korrupsioni dhe tek shitblerja e votës. Okej, kërkoj ndjes, Domat, kërkoj ndjes se shkojmë për të kuptuar se çfarë ka ndodhur në Këshillin Politik. Është Damian Gjiknuri. Pra, ajo paketa që quhen krime zgjedhore, parandalim krimeve zgjedhore dhe masat ekstra që kërkon opozita, përfshirë dhe monitorimin e qendrave të votimit me kamera, të cilën ne e kemi pranuar dhe do ta sankcionojmë në ligj. Nga ana tjetër kemi debat akoma. Për mua është debat disi artificial në lidhjen me përfshirjen e teknologjisë në zgjedhje, për ta bërë qartë se e di që mund të jenë bërë deklarata të ndryshme. Ne kemi rënë në parim për funksionimin dhe përdorimin e teknologjisë në zgjedhje. Sot po bëjmë dispozita të kodit zgjedhor, ku i jepet atributi KQZ-s që të filloj të implementoj këtë sistem dhe angazhimi i Këshillit të Ministrave për të dhënë asistencën e nevojshme dhe mbështetjen financiare për implementimin e këtij sistemi. Për çfarë bëhet fjalë? Identifikimi elektronik i zgjedhësve, pra lënia e shenjave të gishtit dhe leximi i kartës së identitetit apo pasaportës biometrike në qendrat e votimit dhe përfshirja aty ku është e mundur gjithmonë nëpërmjet një projekti pilot të numërimit dhe votimit elektronik. Problemi është që sa mund shtrihet kjo. Dëshira jonë është ta shtrim sa të jetë e mundur, por konsulta e Odirit, opinioni e Odirit thotë që teknologjia duhet shtrihet në mënyrë graduale dhe me një plan të qartë. Sot ishim duke formuluar dispozita konkrete. Ekspertët kanë dhënë një zgjidhje dhe ne jemi të gatshëm të ofrojmë kompromisje. Ti lihet KQZ së bashku me organet e specializuara Këshillit të Ministrave që të bëjë një plan implementimi, të marrin ekspertizën e nevojshme, të testojnë tregun, sepse nuk është listë dëshirash, që mund të themi duam të teknologji, pa zbatohet. A rinde implementohet në gjithë Shqipërinë, sa është kosto, pra gjithë element dhe mbi të gjitha ajo çka është e rëndësishme, jemi dakord për teknologjinë të përfshihet, qoftë pjesore, qoftë dhe më shumë, qoftë me projekte pilot, qoftë me shkallë, por asnjëherë zgjedhjet nuk mund vjen dyshim se nuk funksionon teknologjia. Ju kujtohet shumë mirë që në vitin 2012, Partia Socialiste imponoi dhe ajo atëre disa dispozita në kod për teknologjinë zgjedhore, kur u bën eksperimentet e nevojshme në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, dështuan dhe zgjedhjet vazhduan krejt normalisht pa u kthyer kjo në çështje politike. Kështu që ne jemi duke, unë shpresoj dhe të reflektoj që kjo mos përdoret si sebeb, nuk mund varet gjithçka nga teknologjia në zgjedhje. Garancia për integritet në votime janë shumë procese. Hapja e kutive pas numërimit të votave, që kemi rënë dakord mbas nxjerrjes së rezultatit, hapja e çdo materiali zgjedhor me kërkesë të opozitës, leximi i procedurave të hetimit administrativ, monitorimi i qendrave të votimit me kamera, e shumë e shumë garanci tjera që asnjë opozit nuk i ka pasur ndonjëherë apo publiku në kodin zgjedhor. Opozita thotë që është një kusht i panegocueshëm identifikimi dhe ju vetë më herët e keni dhënë dakordsinë për identifikim në të gjithë vendet. Po pra, dakordsinë e kemi dhënë dhe unë jam dakord. Problemi është që ne kërkojmë të kemi një plan implementimi i cili mund të jetë gjithë vendin, mos jetë gjithë vendin. Të s'mund ta them. Dhe opinioni i Odirit kur e kemi diskutuar këtë çështje, asnjëherë s'kemi dhënë dakordsi 100%, kemi thënë jemi të prirur, jemi të gatshëm, do t'i drejtohemi Odirit, kemi thënë. Opinioni i Odirit ka ardhur me shkrim. Dhe opinioni mund ta vëmë dispozicion dhe publikut, besoj duhet t'i vëmë dispozicion, sepse fatkeqësisht kjo çështje që duket e natyrës teknike u kthye shumë politike, thotë vendi, qeveria, autoritetet zgjedhore duhet të bëjnë kujdes me implementimin e teknologjisë. Rekomandohet që teknologjia të zbatohet në fillim jo më shumë se sa 10% tonë ata. Ne jemi të gatshëm ta çojmë edhe më shumë. Çu thotë Odiri, jo më shumë se 10% dhe të shtrihet shkallë-shkallë, pasi duhet të provohen, duhet testohen e shumë elementë tjerë dhe përgjithsisht thonë në njëtin konkluzion që votimi tradicional kur nuk funksionon teknologjia nuk mund të pengohet. Kështu që ekspertiza e Odirit e thot koshën, pra këtë kujdes. Nga ana tjetër, synimi jonë është i tillë që ta përfshinim, ne po themi, hajde të formulojmë dispozita konkrete. Çfarë do thotë?
t'i lëm, t'i japim mundësi Komisionit Qendror Zgjedhjeve dhe ekspertizës nga qeveria të na paraqesë një plan mbasi të miratojmë kodin. Dhe do bijem dakord sa do ta shtrim. Pra nuk kemi kundërshtik këtu. Zoti Gjikmuri, kur do të ketë diskutime për depolitizimin e zgjedhjeve, duke qenë se ishte një nga kushtet kryesore të përmendur dhe nga ambasadori Josubez, dhe kur do të jetë takimi i radhës duke qenë se po mbaron afati? Fatkeqësisht mundoja që të vazhdonim me diskutimin e depolitizimit të administratës zgjedhore sot. Ekspertët kanë përgatitur draft, por opozita fatkeqësisht u tërhoq se tha po nuk ne adresuohet këtë pikë. Ne nuk vazhdojmë më diskutimin më tutje, besoj që nuk duhet të jetë kjo fryma, ne do të vazhdojmë të insistojmë, sepse dispozitat janë gati, ka dhe hapësira kompromisi, edhe për meraqet që ka pas opozita të natyrës që çfarë do bëja, do kemu përfaqësues politik pjesë të vëzhgimit të imët, apo qoftë disa të drejta ekstra që mund të kemë përfaqësuesit e caktuar të forcave politike, besoj se kemi një formulë alternativa, kompromisi që mund ta bëjmë të mundur. Pra gjitha këto janë në funksion të kërkesave që ka bërë opozita. Po jo çdo listë dëshirash duhet kthehet detyrë për ne. Nuk bëhet listë, nuk vjet me listë dëshirash. A mund të sqaroni pak çfarë keni pranuar nga propozimet e opozitës për rolin e policisë në zgjedhje? Për shembull, çështën që lidhet me qeverinë tranzitore që parashikonte një drejtori të ri të policisë 100 ditë para procesit. Ashi këto janë bizantinizma, thash, pse? Policia e shtetit është një organ meritokratik, organ profesional që nuk vlen vetëm për zgjedhje, vlen për shumë çështje tjera, për rendin publik, për sigurinë e këtij vendi, për ndalimin e krimit dhe shumë më shumë elemente tjera. Dhe nuk ka asnjë model në botë që të themi duhet vëmë një drejtor policie përkohësisht për zgjedhje. Pra nuk njihet ky model. Kështu që nga kjo pikpamje këto janë çështje që nuk mund të adresohen dhe nuk është detyra jon që të bëj ligjin në polici shtetit. Ju thash, bëni një ligj të tillë që t'ia çojmë gjithë misioneve se Shqipëria ka policia ka dhe obligime të tjera. Dhe Shqipëria ka dhe obligime të tjera me policin, nuk është policia një organ i përkohshëm për zgjedhje apo të krijojmë një regjencë policore vetëm për zgjedhje. Ndodhin këto. Policia është organ kushtetues, organ që parashikohet në ligjin shqiptar, ka misione ndërkombëtare, ka asistencë, ka standarde për policimin në vende demokratike, kështu që këto standarde ne s'mund të shkelim. Se me këtë histori kishin edhe ministrin e brendshëm në 2017. Tash i thonë, jo, mos jetë ministri i brendshëm, por të jetë drejtori i policisë i përkohshëm. Po nesër çfarë do thonë që funksionoi ajo, pa nuk shkon. Zoti Gjiknuri, zonja Ajdari tha që keni futur në agjendën e diskutimin e sistemit danes. Ta shumë përfolur. Dgjoj, zonja Ajdari dhe të tjerë kanë sjell disa çështje sistemesh aty, sisteme ndryshme. Ekspertët na thanë që sistemi kërkon ndërhyrje në kushtetutën e Shqipërisë. Kur ulëm në tavolinë kemi bërë një marrëveshje paraprake. Ku ka qenë zonja Ajdari? Marrëveshja po, e lexoni, duhet i kthehemi letrave, se harrohen gjërat nga lajmet e ndryshme, me gjërat mirë qenë. Çështja e sistemit kur kërkon ndërhyrje kushtetute, ashtu siç dhe 2-3 çështje tjera, do të lihet në fazën e dytë, pasi të miratohet kodi zgjedhor. Megjithatë, nëse ka konsensus të përgjithshëm, Partia Demokratike, LSI, pra të gjithë partitë bindin dakord për ndryshimin e sistemit, ne kemi thënë, do të shprehim opinionin tonë, se dhe ne kemi opinion në lidhje me sistemin, por ne rezervohemi të flasim të fundit për sistemin dhe ta trajtojmë atë më vonë, pasi prekja e kushtetutës mund të hapi edhe probleme të tjera. Ishte Damian Gjiknuri pas përfundimit të mbledhjes së Këshillit Politik, sapo kanë mbritur në studio dhe Petrit Vasili Lësis, më mbroma. Në kryetari i LSI-s, faleminderit, kene ardhur sigurisht në kohë rekord, ju falenderoj. Zoti Vasili, si përfundim, sapo dëgjuam zotin Gjiknuri, ka folur më parë zonja Ajdari, i cila ka thënë që nuk ka ende asgjë konkrete, Bylyk Bashi ka folur për policinë dhe sistemin biometrik, i cili duket se nuk pranohet nga Partia Socialiste, për çfarë u ra dakord së pari? U ra dakord për ndonjë gjë sot? Jo, nuk u ra dakord. Besoj për asgjë që meritonte, pasi sigurisht që sot ishin dhe po themi dita së vërtetës, pasi sot ishin çështje që kishin të bënin me administrimin zgjedhor dhe masat e tjera përforcuese që kanë lidhje me dekriminalizimin edhe me shitberin e votës dhe problemet saj natyre. Kështu që natyrshëm, këtu, kur vjen ditës vërtetës, të aty bëhet e dalimi i vullnetave politike dhe i dëshirave. Pasi ju patët gjuat që zoti Gjiknuri u shpreh si që patë mundësi të ndiqni live, që roli policista është një pamundësi e madhe dhe, bile ushtrua dhe në mbledhe që është e që në qofë se marim një bëjmë
çfarë do gjë që të bëjmë ne me policinë, kjo është prisja e sistemit të policisë, një sistem policorik i cili e ka demonstruar më së miri veten se çfarë është e çfarë përfaqëson. Dhe sugjerimi që është shumë i thjeshtë, nuk kemi nevojë të kërkojmë eksperiencas lart e poshtë, i kemi në Maqedoninë fqinje shumë qarta dhe i shpjeguam që me këto qëndrime që Maqedonia ka mbajtur, me këto masa që ka marrë lidhur me periudhat zgjerdhore, është atje kandidate gati për hapjen e negociatave në raport me ne. Njëkohësisht, përse edhe kon verifikimi biometrik, e vërteta është kjo që ka pasur një dakordsi principiale për aplikimin e tij, por në momentin kur kërkesa për t'i vënë këto gjëra e zezën të bardhë, aty fillojnë, siç thotë populli, për dredhjet, pasi detyrimi duhet mbajtur. Dhe verifikimi biometrik është një mas kyç lidhur me integritetin e votimit në qendrën e votimit, se sigurisht numërimi është momenti fundor. Numërimi thjesht verbalizon atë që është prodhuar atje. Dhe manipulimi, çdo gjë, bushë kutive. Po, ju si ta interpretonit, me vullnet majorancën për t'i pranuar propozimet tuaja sot apo jo? Rast se mungesa e vullnetit është fare qartë, sepse çështja po marrim çështën e verifikimit biometrik, ishte edhe i qartë dhe i thjesht, edhe bazik, edhe jo vetëm me kosto, më çdo gjë ishte minimale. Dhe bile për një kohë caktuar ka qenë konsideruar një çështje ku dakordësia ekzistonte, kështu të paktën u demonstrua, dhe në këtë moment kur ishte problemi pra thash që ti vendosim këto detyrime, sepse nuk merrni përsipër që këto detyrime të vendosen letër, pa u vendosur aty, sigurisht to janë në erë dhe mund të bëhet gjithçka për t'i dështuar, sigurisht aty filloi edhe e vërteta. Dhe sigurisht ne kërkuam që të mos vazhdojmë te kjo punë, të marrin pozicion për këtë çështje, qartësojnë pozicionin e tyre, marrin përgjegjësitë në rast se kanë vullnetin ta dështojnë, sepse sigurisht heqje mekanizmit që të kenë mundësi që të manipulojnë kutinë e votimit, sigurisht një dramë e madhe për majorancën. Vetëm pak minuta më parë ka folur ambasada amerikane, zoti Vasili, po ju alexoj çfarë thot, ndoshta e ka deri gjithë statusin dhe mund ta komentojmë bashk. Zonja Kim thot në faqen e saj në Twitter, është një tweet. Është diçka e mirë që po dëgjoj që Këshilli Politik dhe i reformës zgjedhore po bën progres. I kam takuar të gjithë anëtarët, zonjën Ajdari, Gjiknuri, Biluk Bashi, Petrit Vasili, dhe besoj që ata do të marrin vendime të mira, të matura. Faleminderit që po vini të ardhmen përpara. E përsërit edhe një herë atë që ka thënë me zotin Basha, e ardhmja është kryesorja, jo është kuara. Ishim duke bërë një diskutim me zonjën Duma më parë. Ambasadori amerikan thotë po bëhet progres. Ju thoni nuk ka progres sepse po diskutojmë. Dialogu është stop. Që ta ndërtojmë progresin. Progresi ndërtohet, nuk ndërtohet me lehtësi dhe kur ka ata që janë burimi i problemit, janë tavolinë, që të ndahesh nga vesi është një sakrificë e madhe, sepse praktikisht kemi këto rekomandime që janë dhe në 15 rekomandimet nuk janë atje për shkak të opozitës. Jo, janë për shkak të shpërdorimit të procesit dhe po, sigurisht që këtu sipas këtu jemi me dy vullnete të ndryshme. Ne gjithsesi besoj që momenti faza e nxehtë do kërkoj sigurisht debat edhe më të fortë. Natyrisht unë uroj që ky debat të ndris arsyen, sepse sigurisht përgjegjësia shumë e rëndë rast se do vazhdoni me këtë çështje, praktikisht në mënyrë që të jemi fare konkret, asgjë e jo e kërkuar, po asgjë e propozuar nuk i krijon asnjë favor dhe asnjë privilegj opozitës shqiptare, absolutisht jo. Vetëm vendos në kushte pariteti, qoftë procesin e votimit dhe qoftë edhe gjithë gjithçka po ndodh. Edhe një koment nga analistët pikërisht për këtë, përfundimin e mbledhjes së Këshillit Politik, por edhe çfarë tha ambasadori amerikane. Qëllimi i ambasadës amerikane është që ajo të ndihmoj ose të detyroj palët që të arrijë një marrëveshje për reformën zgjedhore dhe të vihet në zgjedhje nga gjitha palët pa përsëritur të shkuar në kërcënime për të mos marrë pjesë ose për bojkotimin për të mos marrë pjesë. Nga pikpamja e saj, progres në Shqipëri është nëse ka stabilitet dhe gjërat zhvillohen në rrjedhe normale, të paktën formalisht. Fjalët e mëtejshme të saj janë fjalë përgjithshme diplomatike, që është bërë progres, janë ulur, por nuk është se do duhet lexuar që vërtet është bërë progres. Sikurse unë nuk mendoj që progresi duhet matur me orë.
ka një këshill politik i cili është diskutuar dhe në fund të disa ditëve, në fund të afatit, po pse jo edhe përtej afatit, do kuptohet se çfarë është arritur dhe çfarë nuk është arritur. Ajo që është e rëndësishme është që duhet të shikojmë faktet. Fakti është që gjithë kjo reformë zgjedhore, në fakt është reformë e administrimit të zgjedhjeve dhe jo reformë e mjefill zgjedhore. Pasi kjo nuk prek fare sistemin zgjedhor dhe nuk prek shtyllat e një sistemi zgjedhor. Duke qenë se është e tillë, mund të ketë më shumë hapësirë që palët të bien dakord se bëhet fjalë për gjëra teknike. Megjithatë, kam përshtypjen se shumë nga kërkesat e opozitës së fundditës nuk do arrijnë dot, edhe për shkak të faktit sepse kjo reformë po bëhet në momentin e fundit, siç bëhen gjithmonë gjërat në Shqipëri. Për shembull, problemi i votimit elektronik ka qenë një nga gjërat që opozita ka ngritur që para 2-3 vjetësh. Mirë, po 2-3 vjet nuk bëhet asgjë midis 2-3 vjetëve dhe 2 muaj para zgjedhjeve sa do bëjmë gjithçka, do bëjmë reformë, do bëjmë biometrinë, do bëjmë policinë, bëjmë gjitha gjërat dhe kjo në vetvete krijon një farë interpretime politike se do flasim ndoshta më pas. Po kjo krijon vështirësi për zbatimin e këtyre gjërave sepse palët janë të gjitha nën presionin e kohës, nën presionin e zgjedhjeve, nën presionin e gjitha palëve dhe siç kemi vënë edhe me reformën drejtësi kur gjërat bëhen nën presion, duhet ta mbarosh tani, duhet ta mbarosh për pak javë, bëhen të papjekura. Dhe fundit fare do të them është ky është një proces komplet jo transparent nga publiku dhe nga të gjitha palët. Domthonë janë është varianti i zakonshëm politik, mblidhen kokat politike dhe vendosin për çdo gjë të Shqipërisë, për kushtetutën, për politikën, për sistemin zgjedhore, dhe nëse do të shikojmë siç është vendosur deri më sot, përgjithsisht i bëjnë gabim. Sistemi zgjedhor në Shqipëri do të ishte një proces i hapur, ku të ishin përfshirë publiku, të ishin bërë publike të gjitha propozimet, të ishin përfshirë publiku, të ishin përfshirë shoqëria civile, të ishin përfshirë mediat, palët, të ishin përfshirë gjitha që të ishte një proces i shëndosh. Kështu që është përfunduar. Kjo bëhet kështu siç po bëhet, që ambasadori amerikan e kap gjitha palët dhe i detyron okay, që turën ta volin dhe të gjejnë. Do të ndaleshim në detaje të sistemit, nuk është ky diskutimi i parë pak. Drejt mbi çfarë është? Për çfarë? Problemi është shumë i qartë. E gjithë marrëveshja politike, e gjithë një sistemi nuk ka qenë dhe nuk ka pasur asnjëherë temp të tij, as kur u ngrit komisioni reformë zgjedhore, kur ekzistonte parlament, çështjen e sistemit zgjedhor. Kjo është një çështje që ka lindur në rrugën sipër. Prerogativat pse kanë lindur? Ka lindur se administrimi i zgjedhjeve, manipulimi dhe shitbjerja e votave ishte ajo që është themeli dhe për mua, më fal, ki durim. Dhe është pikërisht ajo që rënon të tërë ngrehinën zgjedhore. Sepse edhe sikur ne të kemi të kishim dakordsi të vinim në tavolinë, një sistem zgjedhor të bashkëndar nga të gjithë me këtë mekanizëm të bërë shumë pis në pikpamje të administrimit zgjedhor dhe mënyrën se çfarë ndodh në praktik, ky është një gjendje të rrëzoj sistemi siç ka rrëzuar katër sisteme rradhës në Shqipëri. Okay. Dhe duhet të them pra nuk është një çështje periferike dhe shumë e vështirë. Jo, nuk është periferike, po duhet të diskutojmë politikisht fillimisht. Kjo është çështja. Kjo është të marr. Mbaroni, mbaroni, po jo të mos hym në nuk dua. Jo, mos po hyn as në detaj. Në detaj. Unë po them as në detaj. Unë po them vetëm thjesht që ky është problem shumë më i vështirë se ta diskutosh për një sistem. Sepse këtu do të thotë që ata që janë mësuar ta realizojnë rezultatin nëpërmjet manipulimit i krijon bariera që kjo të mos ndodh më. Kjo është gjithë historia. Prandaj është më i vështirë se sa. Do dështoj apo do ketë kompromis kjo tryezë sipas teje? Unë jam kundër atyre që thonë që kjo tryezë ishte një ose akoma ka shpresë për progres. Për mua ishte një regres në kuptimin që ishte një regres sepse ishte një dhuratë që ju bë Edi Ramës dhe regjimit Edi Ramës për të pasur një imazh më të mirë në botë. Kjo tryezë ishte në favor të Edi Ramës, sepse u krijua në momentin që Edi Ramës i duhej për konferencën e donatorve, ku ti nuk mund të merrje para duke pasur një krizë të thellë politike, dhe ju desh Edi Ramës për mos hedhur balt mbi fytyrën e tij dhe mos ngelej distancoi komplet nga Maqedonia, po të merrte atë hapjen e turpshme të negociatave. Domethënë, tryeza në thelb ishte thjesht një fasadë. Që i duaj Ramës për një moment të caktuar, sepse unë nuk besoj. O, po tryeza e thirrën ndërkombëtarët, jo Ramat, mos harrojmë. Po unë jam nga ata pastaj këtë e diskutojmë që nuk kam në dilemë që pjesa më e madhe ndërkombëtarëve sot mbështesin Edi Ramën që të ta forcojë regjimin e tij. Dhe çfarë po them? Pse është një regres dhe pse asgjë nuk mund të arrihet me një tryezë? Një vit e ca më parë opozita dogji mandatet. Në qershor nuk hyri dhe në zgjedhje. Pra, e konsideroi situatën politike në vend
aq të polarizuar dhe aq të dominuar nga kreu i regjimit, sa nuk mund rije në parlament dhe nuk mund të mere pjesë në zgjedhje. Nga momenti që opozita dojgji mandatet dhe nuk hyrin zgjedhje, Edi Rama ka dhënë në shenjë përmirësimi, apo ka dhënë shenjë thellimit të diktaturës. Në që kuptim, si organizoj 30 qershorin kur ishte i vetëm? Një pala qolëk. Si vazhdoj me koncesionet dhe PPP-t? Nuk u korrigjua. E thelloj vjedhjen dhe mëtej. Si u sol me reformën drejtësi këtë vit, kapit çdo gjë që mund të kapte deri sa arritëm ke ato palaçollëqet e dvoranit. Çfarë bëri me teatrin? Shkeli çdo ligj, çdo norm, çdo... Dhe të mendosh që kur para një viti le parlamentin dhe nuk hyren zgjedhje, me atë Edi Ram që dje që shumë i mirë se sa është sot, me një tryez ti do bësh një Edi Ram më të mirë dhe do e privosh nga dëshira e ti e pandalshme për të vjedhur zgjedhjet e radhës, kjo më duket pastaj të bësh idiotin e dobishëm të sistemit. Pra të mendosh që me një tryez me disa kleçka ti do ndalosh oligarkët që finansojnë Edi Ramën, kriminelet që mbështesin Edi Ramën, të hynë gjithan forcë në zgjedhjet e ardhshme, është thjesht pasaj t'i hedhim hi syve njerëzve. Prandaj, ne sot mund diskutojmë qa uarit dhe qa suarit në tryez. Po sikur objektivat maksimale të opozitës të arishin në këtë tryez, prap do kishim arritur një pesme hiqë. Se ndërko, regjimi është bërë shumë më jegër, shumë më despotik, shumë më hajdutësor, shumë arrogant. Dhe të mendosh që kjo biseda këtu dojë në ndryshojt gjitha, është si ajo fabulat i demit që nëzirin sopt kuqe dhe turet a i prap, por në fund rezultatit djetë, vjedhjet, zgjedhjet dojë vjedhi prap a i personi i caktuar. Zënje Duma, po ja duroni Edi Ramës rëgjënë zidhore? Sigurisht e dëgjova me vëmendje këtë shtrim narrative dhe vërej që trajektoria kryesore në të është a u bë më i mirë, a u bë më i keq Edi Rama. Kjo nuk ka qenë edhe s'ka qenë ndonjëherë iluzioni në opozitës që ne do të rregullojmë sjelljen e Edi Ramës. Dhe besoj që kjo opozitë këtë iluzion e ka treguar se ka pasur asnjë moment këtë edukimin e Edi Ramës. Sepse të bësh atë që kemi bërë si parti demokratike, nga djegja e mandateve, deri te 30 qershori, që është e pa precedent në sakrificën e vetë, dhe të dalësh jashtë çdo establishmenti të të menduarit politikisht, duke dalë nga sistemi për të rindërtuar sistemin, besoj që për mua do të futet në librat e historisë politike shqiptare, dhe si e tillë tregon një dhe vetëm një gjë, që këtë iluzion, apo këtë qëllim nuk e kemi pasur kur, të regulojmë sjelljen e Edi Ramës. Por ajo që kemi bërë për gjatë këture viteve, me të gjitha plus minuset, por që besoj një gjë, e kemi provuar absolutisht asnjë lloj marrëveshje, konsensusi apo negociate të natyrës tolerante. Ne jemi treguar veç se tolerant, jo. Që do të thotë? Jo, të dëgjoj. Që do të thotë? Që do të thotë? Kush mendoi që pas djegjes mandateve do të kishte një sjellje më të mirë te Edi Ramës? Askush. Kush mendoj që me atë që ne bëm në 30 qershor në vetë sakrifikim të plot, do të kishte një sjellje të tipit solidar që aman mos ikni? Ne e kuptojmë shumë qartë që vetëm me institucionet ky individ s'kishte asnjë lidhje dhe duhet treguar që institucionet nuk ekzistonin dhe këtë treguam. Por nga 30 qershori deri sot, ajo që shqiptarët e kanë shumë të qartë është vendosja në një pozicion në humner e Edi Ramës. Si mendoni ju që do të shkojmë në pushtet përveç se me votën e shqiptarëve? Se s'ka një mënyrë tjetër. Kjo që ne shtrojmë këtu në këtë moment apo po shtrohet në këtë moment është jo reformë zgjedhore, jo ulje në tryezë e tjerë e tjerë. Një moment duhet theksuar qartazi. Nga 30 qershori deri tani janë 9 plus 6 pikat që janë shtuar nga Bundestagu, nga të cilat opozita shqiptare ka vetëm një detyrë, që është reforma zgjedhore, e cila mund të bie plotësisht dakord, kodi elektoral nuk përfaqëson reformë zgjedhore në kuptimin dhe terminologjisë politike. Personalisht kam qenë për listat e hapura, për te rregullimeve në kod, po padyshim
që nuk është fare çështje të të mbajturit pozicion politik, është një çështje me mendjes së thjeshtë. Ajo që kemi ende të paqartë është çfarë fitoi opozita në këto 2 vite jashtë institucioneve, ndërkohë që po përgatitet të hyjë në një palë zgjedhje pa fituar thuajse asgjë ende. Së pari, së pari. Këto momente janë momente të rëndësishme. Qoftë edhe ato që është tryeza për kodin elektoral, le ta quajmë kod dhe jo reform, sepse ne do të përpiqemi që me etapat e veta dhe me procesin e vet të sigurojmë mungesën e blerjes votës. Pra, shitblerjen e votës. Besoj narrativa e Bushatit është një gjë që nuk arrihet vetëm me 2 dyshime në kod. Po, pra, është para gjykim, ne nuk kemi së pari. Është para gjykim se keni 7 vjet që akuzoni Edi Ramën për vjedhje votash, manipulime etj etj. Eni, në këtë tryezë ne nuk kemi ulur as si përqindje, po jemi ulur dy kundërshtar të barabartë përballë njëri tjetrit. PS dhe PD. Nuk jemi ulur si një parti politike e përfaqësuar nga kartonat e veta në parlament, po jemi ulur si dy të barabart që do të përcaktojnë rregullat e lojës. Dhe në raport me rregullat e lojës ne kemi të vendosur në këtë tryezë një përgjegjshmëri apo një bashkëpunim apo le të themi dhe një lloj garancie të partnerit strategjik SBA dhe BE në këtë tryezë, pa të cilët padyshim që opozita shqiptare nuk do të ulej. Pra ju po thoni ne ulemi vetëm se kemi. Por, ju lutem. 9 pikat e Bundestagut. Jo, nuk është detyrë, është arritje. Është arritje e Bundestagut, dhe vetme detyrë është lënë opozitës është reforma. Pika e parë dhe prandaj vetëm ka dy lloj opozitash, o një opozit që përpiqet të vinë në pushtet, o një opozit që përpiqet të pëlqejë ambasadorëve. Këta po bëjnë këtë dytën. Duan një që ta përkëdhelin dunjë opozit, ta përkëdhelin ambasadorë. Po ishte një ndërkallje. Unë shikoj politikën praktike. Jo vetëm shtrimin e problematikës pa kohë. Unë besoj plotësisht që ne do të hymë dhe ka i diskutimin që thotë Bushati. Por pa dyshim që kjo gjë i ka shkallët e veta të domosdoshme. Ulja në tryezën për të ripërcaktuar rregullat e lojës që çimentojnë së paku në letra, por që nuk është e vetë mjaftueshme dhe nuk është plotësisht e mjaftueshme, por shënuar në letra disa rregulla të reja loje që sigurojnë më shumë që vota mos të blihet dhe ta sigurojnë votën më shumë, është detyrë dhe s'ka një rrugë tjetër. Jo Bushati, jo Sejamini, jo Petriti, po kushdo nuk shpik dot një sistem tjetër, përveç se së pari disa rregulla të shkruhen në letër. Kjo është ajo që po ndodh sot me kodin elektoral. Ne themi që disa element duhet theksohen dhe duhet nënvizohen dhe duhet të ndryshohen, siç është administrata mos e përfshirë etj. Kjo është institucioneve këtë gjë. Kjo është tjetër, mund të ishit ulur për kjo nuk është arritja më e madhe, është ulja me majorancë për të bërë një kod zgjedhor, mund të ishte arritur. Jo, nuk e bëje dot tani nëse në zgjedhjet e 30 qershorit opozita me abrogimin total dhe me sakrificën e vet nuk dilte në atë raport ose BE Odirit. Nuk e bëje dot. Këtë nuk e bëje dot. Ti nuk vendosesh sot në pozita të barabarta nëse nuk bëje atë sakrificë. Ti nuk bëje dot që nga 9 pikat e Bundestagut kjo të jetë vetëm një pikë, ajo që do bëjmë ne diskutim më vonë. Sakrificë, majoranca ka gjitha bashkitë sot. Sakrificë është të luftosh nga jashtë sistemit për të ridurtuar sistemin, pikërisht me më pak mjete formale, po me më shumë mjete që janë mjetet besimit, mjetet kredibilitetit, mjetet rregullimit të marrëdhënies morale me votuesin. Okay, por vazhdojmë. Vetëm një sekondë tani. Pra, çështja është kjo, në përfundim ne vetëm kemi nisur një hap tani, i cili nuk siguron absolutisht paketën totale të mbarvajtjes së zgjedhjeve të sigurimit votës. Kodi elektoral dhe rregullimet në të është vetëm fillesa e saj, për të cilën pa diskutim ne jemi forcë politike e përgjeshme, opozite e përgjeshme që nuk diskutohet, që gjërat duhet të institucionalizohen, pastaj të kërkohet llogari për to. Por së pari duhet të institucionalizohen dhe nuk ka një formulë tjetër për të shkuar drejt kësaj gjëje pa institucionalizuar hapin e parë që është kodi. Pastaj pikat e Bundestagut që është arritje e opozitës vazhdojnë me ndëshkimin e krimit elektoral. Okay, pastaj do dalim të fundit politik në disa elemente tjerë. Zoti Vasili, është pyetja është e njëjtë. 2 vjet jashtë. Problemi është i tillë. Institucioneve për të arritur vetëm votim biometrik. Unë do bëj parashtresën time, nuk kam më të mbush mendjen e hiç njeriu. Këtë se kam këtë pretendim. Sepse sigurisht mund të jesh peng edhe i paragjykimeve të caktuara dhe mund të mbetesh rob i tyre përjetësisht. Problemi që ndron kështu, që ne kemi bojkotuar një parlament duke u përpjekur ta delegjitimojmë me gjitha instrumentet që kemi pas. Pavarësisht ka pas një proces të fortë, i cili është kontestuar gjithësisht brenda dhe jashtë vendit. Apo jo? Ja? Vetëm ndiqni. Po, patjetër. Dhe sigurisht ka pas një ngrim të madh të një opozite tjetër që po ndërtohet në parlament që e bënte absolutisht jo relevante këtë etj.
cili është produkti sot. I gjithë ky arsyetim që u ngrit me shumë kujdes, që u sponsorizua dhe financiarisht nga Dirama, ku pati një përfshirje edhe besoj edhe klienteliste fort të ndërkombëtarëve, çfarë rezultoi? Rezultoi një produkt tjetër. Që sot kjo tavolinë nuk është ajo tavolina që thot Bushati që do zgjidhë një gjë, më zgjidh gjithçka, që e përgjigjet të gjitha gjërave, kjo është një shikim simplist dhe s'do të përballesh me realitetin, por ka një kuptim komplet tjetër. Ka kuptimin dhe ka produktin që kjo opozitë është ajo që bashkëndan vendimet dhe që imponon parlamentit si thuajse inekzistent vullnetin e saj. Pra, atë që ne donim të provonim, s'kishim instrumenta tjera. Na furnizoi një instrument tjera në 2017. Bile kur un kam kontestuar atë në 2017 dy ditë mbas zgjedhjeve, sepse zgjedhjet më të shumtuara s'pata suportin e kërkujt, as nga bota mediatike. Gjithë e panë me një qetësi shumë të madhe dhe kujtuan ky ka një masë kanë një mbledhës nuk arrit dot të një fitore të madhe dhe po edhe po konteston. Ndërkohë që ishte gjithë kjo situatë. Pra sot ç'a kemi? Sot kemi absolutisht pranimin e delegitimimit të një parlamenti produkt të krimit, vota e vjedhura dhe çdo lloj efektiviteti atje nuk ekziston, është nul. Pasi kjo tavolinë për këtë çështje nuk është tavolinë që zgjidh gjitha çështjet kjo. Absolutisht, kushdo t'i japi këto atribute do të bëjë një arsyetim artificial. Kjo ka një atribut për një çështje të caktuar, ku kishte edhe një detyrim politik tonit për një nga objektivat që kishin, që kishte lidhëshim me negociatat. Ku morën përsipër të japin dhe ky kontribut çfarë bëri? Ka të shkruar zezën të bar dhe ka këtë imponim që atë që vendos është një imponim për parlamentin që ta miratoj pa ndryshime, pra jep është i qartë mesazhi që këto janë raportet e vërteta. Qartë. Kushdo që u përpoq të mbushte mendin për të kundërshtë të gjitha dhe e gjithë farsa e Diramës. Qoftë me zgjedhjet, qoftë me reformën drejtësi, se reforma drejtësi ka pasur një funksionim perfekt, dhe ka pasur njerëz që kanë mbështetur gjithësisht, edhe ka pasur armiqtë që kanë gjetur tek ne. Sot kanë kuptuar që çfarë është reforma drejtësi. Unë kam qenë nga kontestuesit e mëdhej të reformës drejtësi. Po s'kam pasur aleatën, bile ka qenë çështje, është parë çështje e interesi politik të vogël. Po ja ku janë situatat. Dhe kjo situatë e vërtet nuk mund të vinde pa një qendrës tillë, pa bërë veprime të forta, pa ikur këtyre matematikave tradicionale, okay. Morët këtë, lat këtë, dhe për të nxjerrë pa një njerëz si Edi Rama që kishte të gjitha ngarkesa, po harriti kishte për 1000 arsye dhe të llojeve të parave dhe një lobim ndërkombëtar. Ndërkombëtar jo të parëndësishëm. Kështu që në këtë plan do parë kjo pra, dhe Bushati, nuk do ngushtuar në këtë çështje që se nuk i ka këtë pretendencë. Është për të dy. Meqenëse ishte Bushati në replikën e parë, ajo që thot opozita, që po thot zonja Duma, po edhe zoti Vasili thot që në këto dy vite shërbyen për të t'i treguar popullit ndërkombëtarëve se cili është Edi Rama i vërtet. Natyrisht, këtu me këtë pjesë unë bie dakord, që do me thënë, djegje mandateve, mos marja pjesë në zgjedhje, tregoj ose shërbeu si katalizator dhe për ata që kishin dyshime, për të parë fytyrën e vërtet të regjimit. Por tani, ne nuk jemi në fazën e diskreditimit të regjimit. Para nesh tani shtrohet pyetja, si duhet përballemi për t'i thënë dalë një regjimi. Si duhet përballemi për të krijuar apo për të projektuar Shqipërinë post Edi Rama, pas Edi Ramës. Dhe këtu unë nuk gjej asgjë që ta grishi qoftë mua, qoftë një qytetar të thjeshtë. Pra ne nuk shohim ende projektin si ka përcehet, si shkojmë përtej Edi Ramës. Dhe natyrisht nuk shkohet as me një tryez që është fare minimale, nuk shkohet as duke fshehur kokën si struci dhe duke mos pasur guximin të thuash për asnjë fjalë për denoncimin që bëri presidenti i Republikës për ato mesazhet skandaloze dhe të ambasadorëve dhe të Edi Ramës. Do të thonë mua më ka skandalizuar heshtja e Partisë Demokratike që pretendon se ka kaos që prej 2016-s kapjen dhe shkapërderdhjen thuj çat dush të reformës në drejtësi. Dhe ditën kur ka faktin se si një grup banditësh ndërkombëtar me një grup banditësh lokal shkatrojnë reformën drejtësi, vendosin
kush do jetë gjykatës dhe kur do i virada për të qenë gjykatës, dhe kur Partia Demokratike teshti, prandaj thash pak për para, duam një opozit që të na krijoj perspektivën e kapërcimit e Diramës, apo duam opozitën e atit djalit mirë që i thonë ambasadorët do shikosh nga e ardhmja, shkëmbejnë dy buzëqeshje dhe mbyllet filmi. Kjo më shqetëson mua, kjo... Mirë. Mund parë një koment për heshtjen e Partisë Demokratike dhe si e ka parë Lësia këtë gjë? Së pari, nuk është çështja heshtjes Partisë Demokratike, se s'ka heshtur për asgjë. Heshtja është evidente. Për këtë që po them unë, heshtja është evidente tani, se s'bën dot sikur si shohim gjërat. Mirë. Përpara se të shkojmë tek kjo që po mund të detaj. Çfarë ka thënë atë? Jo, ky është thelb. Eni, së pari një diskutimi, së pari një diskutimi është Gushati po thotë, si do shkojmë për te, si do shkojmë tek Edi Rama. Po pa diskutim që një mënyrë është për të shkuar tashmë dhe nuk është unë edhe sikur ne të bëjmë një shkak pasojë diskutim në këtë moment, logjik plotësisht, do të fillojmë nga një bazament. Cila është mënyra për të hequr Edi Ramën? Me votë. Si arrihet ta heqësh me votë duke siguruar votën? Cila është mënyra për të hequr Edi Ramën? Duke ndërtuar alternativë të besueshme. Cila është mënyra për të ndërtuar alternativën e besueshme? Duke përcaktuar njerëz që frymzojnë, akte që frymzojnë dhe duke u distancuar totalisht nga çdo afer korruptive dhe tjetër gjë. Cila është mënyra për të ndërtuar zhvillimin perëndimor të Shqipërisë? Unë nuk kam asnjë dyshim. Patjetër që është me partnerët strategjik. Kjo rrugë s'është perfekte. Por kjo nuk do të thotë që në këtë moment ne të shpikim kudo armiq. Dhe të bëjmë atë që her pas here bëjmë, që për shkak të lajmit, për shkak të bërjes show, her pas here të fusim të gjithë në një kosh dhe themi këtu që duke qenë kundër të gjithëve, ne jemi karta vetëm nacionaliste apo jemi vetëm ne që e duam këtë vend. Unë besoj që Shqipëria e vogël në fakt, dhe mos të jemi delirant me këtë, ka ndërtuar rrugtimin e vet nëpërmjet sot partnerëve strategjik dhe këtu unë nuk kam asnjë dyshim, a duhet ne të rakordojmë me Shtetet e Bashkuara dhe me Bashkimin Evropian një mori vendimesh që kanë të bëjnë me standardet e ndërtimit të institucioneve. Ndërtim standardi thon harrojeni të shkuarën, shihni të ardhmen, ndërreni ç'keni bërë deri tani. Jo, partnerët nuk thon harrojeni të shkuarën. Me ftesën që sapo na bën zonja Duma, ne duhet të duartrokasim zgjedhjen e Arta Markut, e cila me partnerët tan strategjik që na kanë mbështetur këto 20 vjet u bë në konsensus të plot. Tani, unë kësaj i them ndal, kjo është një turp dhe kjo është një fyerje dhe për ne dhe për çdo shqiptar që na dëgjon. Tani un kam këtë gjë. Partner kemi par palaço partner sa duhesh në këtë. Me zgjedhjen e Arta Markut në parlament, me opozitën që ishte në atë kohë në parlament e kemi parë ne. Jo, jo. Ë? Jo, se çfarë ka bërë opozita kur është zgjedhur Arta Marku, s'ka asnjë dyshim. Po, prandaj mund t'i binte flaka parlamentit në brenda. Kjo është një ramit, jemi tani, me partnerët dhe me rrugën europiane të Shqipërisë. Do gjykojmë rast pas rast. Ka krim, ka krim. Po patjetër, pa diskutim. Partnerët janë si mirë, janë këtë gjë, dhe këtë gjë dhe këtë gjë e kemi bërë ne me denoncime me emra në kapjen e sistemit drejtësisë dhe kur e bënim? Unë dhe kur e bënim? Një rast që Partia Demokratike ndeti çup për turpin e vet dhe për turpin e gjithë atyre që mbështesin. Që kur del prova se si kapet përdhunshëm reforma në drejtësi, Lul Basha i futi dorë brilantin dhe shkon e merret me domatet e rogozhinës. Kjo është turpi. Lul Basha duhet merret eksaktësisht me problemet ekonomike të njerëzve dhe nuk janë domatet e rogozhinës, janë problemet e njerëzve. Dhe del e buzqesh. Me bashkë me një ambasadore që si dia semrin, akoma, është për turpin e ti dhe për turpin e atyre që përfaqëson. Okay, unë do të lë ta thuash këtë narrativ, por me qetësi do të them këtë gjë. Diku në 2016-ën, ashtu siç lexoj me vëmendje artikujt e njerëzve që analizojnë jetën politike në Shqipëri, kam lexuar dhe ty, ku shkruaj që kujdes Edi Rama se Ilir Meton e ke armik në reformën në drejtësi. Ka qenë po e njëjta periudhë në të cilën shkruaje personalisht duke akuzuar Partinë Demokratike pse nuk është pjesëmarrëse dhe pse nuk është goditse, do të thënë nuk është konstruktive në reformën drejtësi. Në atë kohë, në të cilën Basha, Partia Demokratike, të gjithë eksponentët e lartë dilnin me emër dhe mbiemër dhe nga analistët e nderuar, përfshi dhe ty, ne përballeshim me një sulm
ball për ball, duke thënë si jeni ju për reformën në drejtësi. Dhe nuk ka pasur një emër të vetëm, dhe tani do ta vijoj, nuk ka pasur një emër të vetëm, të cilin ne nuk e kemi denoncuar me emër dhe me mbiemër, lidhjet nepotike, afilacionin politik dhe gjithçka tjetër. Në atë kohë diskutoj, a e do apo se do Partia Demokratike dhe Basha reformën në drejtësi. Dhe e keni thënë këtë pafund në momentin që ne kemi sot një tjetër mënyrë komunikimi dhe një tjetër kredibilitet, qoftë edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që për mua është një aleat strategjik i këtij vendi, megjithatë duke cituar këtu ambasadën amerikane që thotë reforma në drejtësi është e papërsosur, me gjithë papërsosmëritë veta, duhet të vijojë më tej. Dhe kjo është të bësh real politik, bësh politikën reale, jo politikën e shkrimeve, të cilën unë respektoj plotësisht, por së pari një herë kronologjia e fakteve dhe qëndrimet ndaj tyre. Çka do të thotë? Pra ka qenë kjo Partia Demokratike që i vuri flakën parlamentit kur erdhi Arta Marku dhe kemi bërë debate të pafundme dhe s'kemi lejuar asnjë moment, asnjë lloj tolerance ndaj kësaj. Ka qenë kjo Partia Demokratike që pasi u votua nuk mori pjesë asë votimin e 6 ligjeve që ishin me votat e Ilir Metës, ka qenë kjo Partia Demokratike që sakrifikoi çdo mjet pushtetit vet formal, duke dalë jashtë sistemit dhe duke e lënë veten pas një lloj imuniteti, që kjo drejtësia nga e cila pas kemi pasur frikë, të vi dhe të na hetoj të gjithëve si Parti Demokratike. Dhe ja ku jemi sot, dhe doli që sishim ne që kishim frikë, se ndryshe siqnim dorë nga imuniteti deputetëve apo i plot mandateve tjera, ka qenë kjo Partia Demokratike që me 30 qershorin sakrificë të veten totale, të veten dhe shumë të madhe, sidomos demokratëve, arriti që në 9 pikat e Bundestagut, një nga cilat është kodi elektoral, është detyrë luajale institucionale të marrësh pjesë, dhe elementi tjetër është që pastaj ti të vazhdosh dhe thuash ndëshkimi krimit elektoral dhe 1 2 3 4 5. Ju doni të bëjmë ne komente mbi çdo element? Kjo është në qasjen tonë, a duhet bëjmë komente apo jo? Ashtu siç edhe janë bërë komente për këtë çështje. Por jo me një ambasadore që si di emrin, to janë elementë të cilët unë do preferoj që të kishim një fair play, pra të kishim një lojë të drejtë. Nuk ka pikën e rëndësisë, sepse në këtë vend, thonë emri shkurt apo thonë emri gjatë, kjo është fare pa rëndësishme, mund të jetë shenjë konfidencialiteti të plotë. Të lutem, po. Dakor. Tani unë nuk doja të merresha me këtë, po me që zonja Duma më ftoi, po unë edhe në qoftë se mban mend para një jave këtu, në debat fort me kolegun tim Baton Agjiu, kam thënë pikrisht këtë, që unë kam qënë, për gabimin tim ndoshta, në 2016, nga ta njërës që besonim se reforma në drejtësi do silte një hap pozitiv, duke ndjekur fakte, duke parë se çfarë ka ndodhur, sot e shofë që është një gërmadhë dhe një katastrofë. Dhe, po, e zëm që në kam gatruar, që në kam pas kam luajtur unë gabim, që rëndësi ka kjo, Andi Bushati nuk i lexojnë lapsin e grisin dhe këtu. Këtu është pushtet, ata që kanë pushtet politik dhe ata që marrin vendimarje që vendosin për njerëzit. Dhe unë nuk kam gjë kundra ndaj atyre që Partia Demokratike ka thënë për reformën drejtësi, në vite për kritikat që ka bërë. Por unë nuk kuptoj dot që kur ti gjen faktin dhe provën që të vërteton qëndrimet që ke mbajtur, ti fshefesh poshtë tavolinës. Po cila është shenja këtu? E para njëherë se politika flet me akte dhe me veprime, Andi. Sot rolin e reformës në drejtësi, nga pikpamja institucionale, ne do të bëjmë leksion, më bëjmë leksion të reformës. Cila është leksioni? Ajo që prova çfarë do të them edhe një herë, ju thonë vend ti apo vend ti në gazeta? Po, ju do të më dëgjoni një minutë. Apo shati po thotë, keni një koment apo jo për mesazhet e Ilir Metës? Po i rikthehet edhe një herë. Jo të Ilir Metës. Po pra, që kanë thirrë Ilir Metën. Ky ambasador i presidentit të Republikës. Thon që ti do vendosësh këtë dhe pastaj ne do ja bëjmë Kevin Ilir Metës edhe Rama na ka dhënë në qofë po ka fare parim në reformën. Çfarë parim diskutoni? Nuk flet për këtë, për mua kjo ka problem. Çfarë parim diskutoni? Dhe kjo Partia Demokratike nuk ka sot dhe opozita shqiptare nuk ka sot një mundësi institucionale të ndikojë mbi reformën përveç se nëpërmjet moralit vet. Po ka gojë. Rol të cilin që nuk kanë asnjë moment afër. Po fut shtup rol të cilin, rol të cilin në të gjitha vendimet për mua të shkëlqyera të presidentit mirë reformën në drejtësi, ka bër atë që mund të bëjë në maksimum si parti opozitare.
rolin institucional dhe formal për këtë çështje e ka të mundur nga pikpamja e mundësisë institucionale presidenti i Republikës. Në Shqipëri ka mbaruar koha që luftën e bëjnë të tjerat, frytet i kor luli. Nuk ka më politik në Shqipëri që betejën dhe ndeshjen ta bëj dikush dhe frytet i marri dikush tjetër. Dhe prandaj un po merrem me faktin. Prandaj un po merrem me faktin. Asnjë nga këto po le të themi metafora, sepse jemi në opozitë dhe nuk kemi marrë asgjë. Ju absolutisht asgjë. Tani do të diskutojmë dhe çka keni marrë. Ne jemi në opozitë dhe si në opozitë un besoj që kemi hequr dorë problemi, nga shumë më tepër se çfarë të imagjinohet. Problemi. Udonëm vetë tek imuniteti. Problemi. Po, sidomos se Amini. Do ta ndaloj. Jo, jo. Po, okay. Normalisht. E drejtë. Në qoftë se në opozitë, në qoftë se nuk e di, Zonja Duma, Zonja Duma, në qoftë dhe shumë më tepër se çfarë të imagjinohet nga jashtë. Jo, është të jetë, të jesh në opozitë, është sot për sot prapë të qenit pushtet, se çë sakrificë e din shumë njerëz tjerë që si janë as në opozitë as pushtet, por thelbi është këtu. Në qoftë se duam të bëjmë një bisedë fair dhe të shërbejmë publikut, nuk mund të eskivojmë fakteve. Unë po them një fakt, ndoshta jam unë gabim, por që më ka bërë shumë përshtypje dhe më ka tmerruar. Në momentin që Partia Demokratike gjendet përballë një fakti skandaloz, mua ka tmerruar, juve mund t'ju duket normale. Juve mund t'ju duket normale. Juve mund t'ju duket normale. Normale s'më duket as pak. Por të shohë se ajo që nuk më duket normale, si dy ambasador dhe kryeministri kanë kap gjithë shtetin. Ajo që nuk më duket normale është që të thuash se folën apo se s'folën kur kanë folur për gjithçka dhe për ato të cilët ju i keni përdorur. Do ta gjej zoti Vasili. Se për gjithçka për gjithçka e din sa keni folur. Do ta dëgjoj zoti Vasili. Sa keni folur për Zuma Bushati të nuk ke mundësi ndërfuse edhe panelistë të tjerë sepse realisht zoti Vasili, nëse ke një koment fillimisht pikërisht për këtë që po thoshte Bushati, po. Ai mund ai fakti. Mesazhe, po. Për mua ka qenë shumë i rëndë dhe shumë i rëndësishëm edhe në planin personal. Sepse për një kohë shumë gjatë kam pas një pozicion publik shumë prerë me kohë, edhe bile kam dëgjuar komente nga më negativet, kur thuaj se 2 vjetë e cam para 3, bile kam shkruar disa herë, jam këthyre qeshtin dhe kam qëtë i reformë të vdekur. Edhe kam dëgjuar komente nga më të rëndat edhe të gjitha lojeve, sepse historia fillon dhe mbaron dhe tek kapja në mënyrën më të keqe të reformës dhe të një avokatie të ndërkombëtarëve, e cila më bëri sot, ju them sërish, për një gjë tjetër, në vitin 2017, kërkova publikisht në atë kohë, operacionin ndërkombëtarin monitorimit që ishte, që bë pjesë e kushtetutut Shqipërisë, që ka qenë një nga, besoj nga veprimet më të jashtëzakonshme, nga më problematiket, nga më të rëndat për mendimin tim, pasi ne kemi kushtetut, kërkova atëherë që të definoj roli ti. I në atë kohë shërbeva për 2-3 muaj si ministri i drejtësisë dhe jam përballur me një reagim ndërkombëtar nga më të shëmtuarit, cilin kisha bindet e mia pse ndodhte. Ky mesazh ishte për mua shterus në gjitha pikpamjet, pra strategjia për të ndihmuar Edi Ramën, që në vend që të bën, që Shqipëri të bëjë reformë drejtësi, të jepë një instrument në dorë për të bërë pandëshkueshëm, është vul, e prerë. Pasi, ka të bëjë jo me një gjë të zakonshme, ka të bëjë pikërisht me gjykatën kushtetuese, dhe në vend të rolit të gardianit fort, sepse u futën në kushtetut këta, të gjithë harrojnë që kemi një operacion ndërkombëtar monitorimi që kemi kushtetut, ishin për praktikisht ata që krijuan hapësirat, e sot edhe te vetingu kemi fakte tronditëse që për integritetin. Keni koment pra, se Partia Demokratike heshti ose nuk ka një deklaratë zyrtare në lidhje me këtë çështje? Nuk bëj komente unë për secili merr përgjegjësitë e tija për mënyrën se si organizon mënyrën e komunikimit. Unë po them për një çështje për cilën kjo ka të bëjë me besueshmërinë e opozitës. Kam dhe një çështje tjetër sepse un kam qenë antar i komisionit të reformës. Di shumë mirë me shterma edhe me premtime është ngritur kjo gjë. Dhe thash
pozicionimet kanë qenë shumë të qarta, shumë të forta, pa ekuivok, dhe sot edhe një mea culpa e ndërkombëtarëve do ishte qesharake për mua. Do të thosha që asnjë lloj mundësie nuk kanë as për të shfaqsuar. Sepse është ka që shtrirë në kohë dhe ju sot keni jo më larg nga sot prap, keni një deklaratë asaj shefes ONM-s Kalaver. Skandalov. Që ishte më tupshme nga gjitha. Do kishte qenë populli ka i shprehë thotë heshtja ka pak floriri, thotë. Edhe në këtë rast do ishte një instrument i turpshëm sërish, po që do të ndodhte, që përpiqej që një instrumenti, dhe po them edhe një tjetër, edhe të fundit nuk marr kohë, se mora edhe shumë kohë, që edhe kur ndërtohesh KLG dhe KLP, dhe mbi 60% kandidatëve tyre ishin thelpsisht kontestuar për rekordet e tyre, dhe kur evidentuar nga operacioni ndërkombëtar i monitorimit, nuk pati asnjë fjalë nga ndërkombëtarët në atë kohë për këtë gjë. Pra, thënë me këto gjëra, mitizimi tyre është qorsokaku më i madh. Unë bashkoj me atë saktësisht me atë që ndaj të njëjtin gjë që Bushati thot. U lumt kur mbajnë pozicion parimor, asnjë kompromis kur mbajnë pozicione klientëliste që i sjellin dëm integritetit të gjërave në Shqipëri, edhe sovranitetit të Shqipërisë. Po heshtja e opozitës për këto që ndodhin është problematike. Në këtë moment. Këtë të shpegoj do. Këtë të shpegoj do. Të lutëm në që përpara se sa për malet e prononcime për reformën drejtësi ka qenë pa fund. Pa dyshim, pa dyshim. Po edhe s'ka pas e ku i voke fare në këtë gjë. Po më akuzove mua për këtë gjë, do kësha ditën më të hidhëruar tjetë në stimit, atë mbrejtë. Uptimi njotë keqë fjarë. Do me thënë, po të them një shëmbu. Do me thënë, një gazetar, jo politikan, si e gjykonim ne një gazetar, që nuk fliste kur dëgjonte përgjimet e Bildit. Të blerë. Do me thënë, heshtja ndaj një skandali ngren dyshime të mëdhaja për mënyrën si sillet ai që hesht. Dhe për mua, ato mesazhet që publikoi Presidenti i Republikës përbënin një skandal të ngjashëm me përgjimet që nxori Bildi dhe të heshtësh ndaj kësaj për mua po. Atëre, për mua o je i bler, o ke një marrëveshje të pisët, o të bësh çunin e mirë që do të përkëdheli jurikim. Nuk gjej, mund të jem unë gabim, mund mos shkoj fantazia, prandaj jemi këtu për të më dhënë ju një shpegim. Po të heshtësh ndaj një gjeje të tillë është skandaloze për mua. Vasili, me ka ju po përresi një komend. Ka komend. Jo, unë kam pas një pozicion, jo shterus, po bile... Jo, këte kisha më shumë për PD, nuk e pres përgjigjen nga ju. Për vajtjen e ekstrem të kësa gje, por dëshmia e mesajit ishte më qetësoj që nuk kam qenë kur në ekstrem, po pas jem qenë shumë objektiv. Po, po, ju ka vërtetuar shumë nga gjërat që keni thënë për reformën të rëci. Bile të themi një tjetër, bile të themi një tjetër, me Bushatin kemi pas mundësi, dhe është e vërtet që diskutojmë për këtë çështje. Bile, unë të them, këtë e them, nuk kemi njerëz që asë unë asë i bëjmë komplimente njëri tjetër, së kemi vujtë nga kjo gjë, kemi shiru me ko, bile, e kemi kontestu, por, të them publikisht, a reflektimin që the, që kam pas një bindje, cilja koha ma vërtetoj që së që e drejt, është një gjë që, them si njërisht, e të gjëj shumë, thuaj se asë njerë nga kolegët, dhe, them drejt, edhe ne, edhe unë për vete kam gjëra që i kam menduar keq, dhe që i kam menduar drejt, po s'kam pas kur siklet që ti them. Dhe kjo është për mua një mesaj shumë i madhë në këtë kuptim, sepse viktima të një, në kuptimi jo të keq fjallet, të një demagogjie të strukturuar në mënyrë perfekte, në atë ko, kanë qenë normale që të ndodhte. E vazhdojmë pak këtu në që se ke një koment, nëse për ty ka heshtuar apo jo opozita në lidhe me këto mesaje, dhe më pas flasin për rrugtimin? Problemi për dësë me qëndrimin dhe reformës në drejtësi është në ko për dëja, me gjitha ka pasur shumë të drejt për një pjesë e vretjeve që ka bërë gjatë kohës e hartimit e reformës në drejtësi, ka dështuar në një pikë, nuk ka arritur dot që të ndaj dënimin e korupcionit të sistemit, dënimin e korupcionit gjyqtarë dhe prokurorëve, nga vretjet parimore dhe teknike për reformën. Fatkesisht, ajo identifikua që në fillim, edhe me mjeshtërinë e propagandës e Edi Ramës, sikur ishte kundër reformës, sepse nuk foli fuqishëm për korupcionin e gjyqësor.
nuk e shpjegoj që po, ky është një sistem i korruptuar. Këta në Shqipëri ka pasur gjyqtar monstra. Edhe sot që ne flasim për reforma është dështuar, ka nikur një pjesë e gjyqtarëve dhe prokurorëve monstra. Partia Demokratike asnjëherë nuk e trajtoi problemin e korrupsionit me forcë, duke e ndarë nga vërejtjet parimore për reformën drejtësi. Ajo u zhyt me kokë duke u marrë me probleme teknike, me debate siç mund tani me reformën drejtësi, duke u mbytur në detaje teknike dhe krijoi përshtypjen që gjithë kjo rezistencë teknike ishte thjesht një manovër sepse nuk donte që të bëhej reforma drejtësi. Dhe nga ana tjetër, Edi Rama shfrytëzoi dhe me propagandën e vet e fuqizoi këtë lloj imazhi dhe u krijoi imazhi që Partia Demokratike është kundër reformës së drejtësisë. Kjo e vuri në vështirësi me ndërkombëtarët, kjo e vuri në vështirësi edhe me opinionin publik. Edhe sot Partia Demokratike vuan këtë lloj kompleksi, që është akuzuar që është kundër reformës. Që edhe sot që ne flasim, përsëri Partia Demokratike kritikon, por nuk ka një platformë, se po flasim sot për reformën së drejtësisë, se ne mund të flasim sa duash për emra, për terma që s'kan asnjë kuptimi. Reforma e drejtësisë ka dështuar në një farmase. Cila është zgjidhja? S'ta thot asnjëri, as Partia Demokratike asnjë gjë fare. Dhe problemi që ka sot Partia Demokratike dhe me reformën zgjedhore është kjo gjë. Ajo thot të njëjtën gjë që thot edhe komshiu im, që është furxhi. Nuk afron asgjë më shumë se kaq. Që Edi Rama është korruptuar ne e dim, që Edi Rama është kriminal ne e dim, që reforma e drejtësisë ka dështuar ne e dim. Nga Partia Demokratike kërkohet, e ç'a pasaj, ç'a do bësh ti? Kur ajo e jote për ta ndryshuar këtë gjë, mënyra si do ndryshosh dhe me kë do ndryshosh. Për aq kohë sa Partia Demokratike ngelet vetëm duke donancuar, bën atë gjë që bën dhe njeriu i thjesht, Partia Demokratike nuk imponohet dot. Dhe Partia Demokratike ka vështirësinë marrëdhënie me të huajt, marrëdhënie me publikun, marrëdhënie me gjithë të tjerët. Dhe ky është problemi që ka sot Partia Demokratike në reformën zgjedhore. Ne flasim për reformën zgjedhore. E dini ju që reforma zgjedhore në Shqipëri bëhet sa ka zgjedhje? U bë në 2017-ën, u bë një pjesë reformë zgjedhore, u bën 2008-ën, është bën 2001-shin, është bër në reforma bëjmë. Ne krijojmë krizë, pastaj mblidhen burrat e kombit dhe na zgjidhin krizën. Dhe asnjë nga këto krizë, çdo krizë triumfohet si kriza që hapi fund gjitha krizave dhe ne jemi në një krizë tjetër. Pyetja ime sot është kjo gjë, nuk ka rëndësi, u mblodhën, u takuan, s'u takuan, ne bëm si e bëm sakrifica madhe, ne u sakrifikuam, u vetë sakrifikuam, u vram. Çështja është, a do arrit Partia Demokratike që të bëjë një reformë e cila do ta mbylli problemin e zgjedhjeve? Dhe do ta mbylli gojën Partia Demokratike mbas tyre zgjedhjeve me reformën që do vetë që të mos thotë më që u votë zgjedhjet dhe ata që po vënë basin këtu të largohen nga politika nëse nuk i dalin dot për zot apo jo. Kjo është çështja. Sepse problemi i politikës është problemi i pasojave të veprimit politik. Nëse ti ke politikanë të cilët nuk mbajnë përgjegjësi për pasojat e tyre, këtu s'ndodh asgjë. Thuaj çfarë duash, bëj çfarë duash, mos marr përgjegjësi dhe vazhdon. Sot Partia Demokratike dhe opozita ka vënë një bast që kjo tavolin me Damian Gjiknurin dhe me Edi Ramën është mjeti që do na siguroj zgjedhjet e lira të ndershme. Unë mendoj që jo. Unë mendoj që kjo është gabim. Është gabim strategjik. Po ju keni këtë bast. Ju keni thonë që ne po ikim. Ky është bast sipas mendimit tënd. Po çfarë po bëni ju atje? Jo, nëse ju nuk keni vakt për ta garantuar. Do përgjigje. Po, patjetër. Po përgjigje është kjo. Po provojmë një instrument politik. Okej. Dhe nuk kemi vënë bast me instrumentin politik. Kemi vënë ça qëndrime parimore. Dhe në rast se instrumenti politik nuk funksionon, po. Jemi gati sigurisht që të reagojmë në. Ju largoni nga politika pas funksionojë, se unë them ti keni gabim. Kam pyetje, apo kam pyetje, po kjo është politika. Jo, po kjo është politika. Ju thoni që unë po bëj këtë gjë. Ja, të marrë, do ka vetëm një pyetje. Ka vetëm një pyetje. Ka vetëm një pyetje. Do dështoj për Edi Ramën, unë do ikë nga politika. Po patjetër, pse jo? Po pse jo? Po pse politika është e përhershme? Ju eksperimentoni me njerëz, ju thoni, po provoj këtë reformë, po eci mirë, po se eci un prap do gjej gjë tjetër. Çfarë thoni juve? Kush është bllok? Çfarë bëni? Kush është bllok? Ky instrumenti. Po pse çfarë do ne Shqipëri do kalojnë nga reforma në reformë, nga kriza në krizë? Po patjetër më thuaj, ju me këtë që po bëni do ta zgjidhni këtë problem? Po apo jo? Se këtë duhet unë si qytetar dua që të mos ketë më rrëmuj midis palëve për zgjedhje, dua të marrë zgjedhje. Po. Ti nuk. Po jepo kam i pyetje. Po ti nuk e ardhur sot në Shqipëri. Po nuk e ardhur sot, unë do ftisa tjetër. Po pra, po zgjedhje tu gjithmonë vitën dhe kjo kam i pyetje. A është normale që vazhdojnë prit. Po këta të njëjtat persona kanë qenë 10 reforma të ndryshme. Është normale kjo gjë? Do më jo. Po tjetër, kam i pyetje. Ju keni qenë po patjetër. Para punës ti marrim me radhë. Po. E para punë, nëse duam flasim seriozisht. Po patjetër, mos seriozisht flasim për njerëz, nga interesi njerëz. Ai flasim interesi njerëz. Ata s'duan më reforma pafund që çon azikun. Duan reformë që zgjidhet problemi. Vazhdo, se unë sa filloj ti më bësh. Po pra, mbrego jo. Do të mos flisja dhe ti ndër me qira fjalë. Yes. Unë po ju pyes. Yes. Unë jam dakord me juve. Po, do t'ju mbështes juve. Unë jam kundra kësaj që po bën juve, mendoj që nuk do eci dhe është e dukshme që kjo metodë nuk ecën politikë, sidomos me Edi Ramën. Them unë. Nuk ecën. Po u smar vesh. Ju jeni politikanë dhe thoni, e dim ne këtë gjë, do e bëjmë kështu se është instrumenti i duhur. Do kam një pyetje. Në fund të ditës kur nuk je dhe pyetja ime është kjo gjë. Nëse ju do dështoni me këtë instrument, kush do mbaj përgjegjësi? Do ka du diun. Do përgjigjeni do ti. Nuk do ja pat përgjigjë do ti. Po mirë dakord, unë pyetja kam. Përgjigjeni e jep njerëz, jo mua. E pa,
Ndihmoj njerëz aty do ta jap. Po patjetër, patjetër. Psikologu politikan, ti vetë ke eksperiencë politike. Po patjetër kam, dhe unë jam të rrequr, pse më dështova dhe u troqa. Po ajo çështje, çështje durimi është, nuk është ka tjetër, tjetër që do ta vazhdoj. Problemi është i tillë, ky është një instrument politik që po eksplorojmë dhe po investojmë maksimumin për ta bërë. Çfarë do të thotë konkretisht po eksplorojmë? Po, po po bëjmë gjithçka që kjo të funksionojë. Dhe nëse ti mendon që ne pastaj, nëse tavolinë dështonin Tirana, do iki unë, dhe do rrihet Tirana, kjo është vizioni yt. Po, do gjej një mënyrë tjetër, një mënyrë alternative lufte, sepse kjo gjë nuk funksionoi. Nuk është fundi i jetës dhe nuk është e para as e funi tavolinë, e cila nuk funksionon, apo as tavolina që do bëj fundin edhe do transformimin e Shqipërisë. Qoftë ti e koncepton si transformimin e Shqipërisë, tavolina e reformës zgjedhore që thua vetë që është përsëritur 70 herë apo 10 herë, do thonë kjo është problemi, kjo është një simplizëm që as ndihmon në shëtimin, është të bëj fort tavolinë. Unë mendoj, unë mendoj gjë tjetër. Unë mendoj, jo. Unë mendoj gjë tjetër. Unë mendoj që ja u kam i pyetë. Unë mendoj që udhëheqësit politik të marrë. Jo, jo, unë mendoj që udhëheqësit politik duhet që t'i japin njerëzve zgjidhjen që premtojnë. Pra ata marrin përsipër të largojnë Edi Ramën, duhet ta largojnë. Po se largojnë Edi Ramën, do largojnë vetë. Se kështu funksionon politika. Bën një veprim, merr pasojat. Në botë jepen dorëheqje çdo 2 muaj u dorëhiqen kokat të kombeve. Kjo nuk është ushtrim për mua. Kryetar partish, jo, jo, president dorëhiqen. Bëjnë një diçka politike, po e kanë përgjegjësinë, kanë përgjegjësinë. Po le të themun, për shkak të një palëzjeve që ndodh tamam, por ka kam pyetje sepse unë sinqerisht po them diçka thjesht fare. Ne jemi lodhur reform, shërë nga para, edhe njerëzit janë lodhur. A do zgjidhet ndonjëherë ky problem? Politikanët do zgjidhen ndonjëherë ky problem? Mos futemi në detaje, ka gjë shumë të thjeshtë. Po më po them, do e marrim, fal bëj pyetje. Pyetja është kjo. Jo, po mi tavolin pa për te se do të kritizoj është një rol komod fare. Edhe un po duhet të bëj kritizerin tuaj, edhe un nuk jam keq për ta. Mund ta bëj edhe mund të gjej lakuna. Po jam edhe un mund të gjej lakuna, s'ka si problem. Nuk ka. Po vetëm diçka un kam pasur një kriter për reformën e drejtësisë. Un për shembull kam qenë një nga personat e hapur kundër reformës drejtësisë si u bë. Dhe vazhdimisht kam kërkuar dhe sot edhe Kavalera duhet iki, edhe Vllautini duhet ikte, edhe gjithë duhet ikin. Bile unë ndoj çdo njerëz që u mori në Shqipëri, them diçka sinqerisht, unë kam bërë tjetër. Unë ndoj çdo njerëz që sot është marrë me reformën drejtësisë, duhet largohet nga reforma drejtësisë. Japi dorëheqje sepse dështuan. Mendimi im, mirësisht të japi vetëm fakt. Ti ke bërë në një pozicion të caktuar. Unë e kam bërë duke qenë pjesë e një qeverisë të caktuar, që nuk është e lehtë ta bësh. Patjetër. Dhe është një rrugë e gëzuar për të marrë. Mos e kthej personale. Më mirë dua të them. Po mos e kthej. Ka një të thoni nëse dështoni thotë. Jo, nëse dështon kjo gjë. Po pyetja jote. Shkon për te, më fal se unë se kam zakon të shtoj pyetje pyetjes, po a ka njëri sot që beson? Ndoshta ju me tryezën, po brenda opozitës. Që në skenarin më të mirë të mundsh, me Edi Rama, me banditët e ti, me ata policët pa numër, mund të ketë zgjedhjet ndershme në Shqipëri. Se kjo është pyetja kruçare. Në qoftë se ne mendojmë që mund të vendosim disa bariera, cila do qofshin ato, dhe Edi Rama me këto barierat një siguroj zgjedhje normale, s'po them të lira dhe të ndershme, bujë rumble të shkojmë të asfidojmë Edi Rama. Por unë kam humbur besimin që ky regjim ka mundësin dhe aftësin të siguroj minimalitetin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Dhe në qoftë se, këto tryeza, këto biseda, këto përkëdhelje me ndërkontarë, këto përkëdhelje me ndërkontarë, nuk kanë të ti. Idejnë e the, fillim barim është përkëdhelje ndërkontarë. Tani në themin e që a mendoj, po, një pozicion, jo që të justifikohemi, as të qfajsohemi fare, asë njëra nga këto së është pjesë e këtë jashtëtimi. Po dhe kaqë, në rrasë se protestoj, në rrasë se edhe tavolinës i bëj një shërbim politik, për aqë përgjësi sa kam në atë qështjën e malë të integrimit europian, dhe nuk dua kursësi të marë një përgjësi, jo unë, plas opozita e tëra bashkë, që të marë përgjësi për këtë punë, unë për vetëtime, gjykoj në jashtëtimin tim, që bëj mirë, sepse që një instrument për jashtoj gjithë të tjerët, unë s'jam për këtë. Okay. Unë them, lufta mbahet në shumë fronte. Dhe kush mendojnë që lufta do mbahet vetëm një front, gabon. Kështu që në këtë mes, nuk ka përveç se të mirë që të mbash edhe tension e madh publik, edhe denoncimin, edhe propozimin alternativës, edhe në një tavolin të vetëmi që ke një përgjegjësi publike, sepse janë, Grita thotë 9, për janë 15 kushte të vendosura Këshilli Evropian. 9 plus 6, pra. Po, 15 janë totalin e vetë. Dhe unë ati detyrimin, do t'ja bëj shërbimin pavarësisht në kam as kam sukses, unë me të bëj, pse duhet i prej, duhet i ikim gjitha lojët me të në gjithë lojët të dalim. Po përgjigje për, po përgjigje të... Ti me ndonë që ka një shans minimal për zgjedhjet lira me Edi Ramën? Zgjedhjet cilë do përbale,
do përballen me Tiranën me të gjitha instrumentet që ka Tirana. Ka. Në rregull. Absolutisht. Publicitet e vazhdojmë pikërisht këtu. Dua dëgjoj Partinë Demokratike se çfarë mendon. A është e mundur kjo pra që të me Edi Ramës si thot Bushati të realizohen zgjedhjet lira dhe të ndershme nëpërmjet tavolinave, publicitet dhe rikthehemi pikërisht këtu. Duma, atëherë ishim në komunikim së bashku, për pare se të vazhdoj, dua të prezentoj në ashtë bashkuar Mërtiri, Ergys Mërtiri, më mbroma, me pak vones në Open Sonte, ti vje nga teatri, Vasili nga Akshili Politik, falim deri që jemi mua, gjithësësi. Falim deri t'ju. Ngritëm shumë qështja, një qështja e fundit që shumë dimensionale. Që ishte dhe para, është e njëjta, pra, arrijet në përmjet tyre truezave, largimi e diramës që është kauza e opozitës. Tani. Kushtëzimi, dopsimi, absolutisht qimentimi i çdo momenti që Edi Rama do të ketë pushtet mbi zgjedhjet. Kjo është rruga, kjo është mënyra, nuk ka një tjetër. Në qoftë se këtu jemi duke nënkuptuar që të shkojmë drejt plumbit, zjarrit dhe gjithçka e tjetër, unë ju a them qartazi, në pushtet do të vjet me votë. Mënyra se si do të vjet me vot është duke dopsuar totalisht kundërshtarin politik si, dhe duke kushtëzuar atë. Si. Kjo është çështja. Si. Se duhet bëjmë dakord mbi këtë se mënyra tavolin, mënyra, patjetër, patjetër kundërshtari është një gjë, një vetëm një pyetje. Si mendoni juve që në një marrëveshje me Edi Ramën, vetëm një pyetje, megjithatë ato gjë jo ka lidhje me këtë, vetëm këtë gjë. Pra ju mendoni që me marrëveshje me Edi Ramën, Edi Rama është idiot dhe do të dopsohet në marrëveshje. Po ju marrëveshje me Edi Ramën. Po çfarë bëni me? Kjo reforma çfarë, nuk është marrëveshje kjo? Ju do thonë, ju doni që na çoni Partinë Demokratike apo opozitën shqiptare në një pozicion destruktiv që mos marr pjesë as në. Po thua ti, po ti e ke thënë pesë herë, po thua ti, unë s'kam të fare. Ti pra po e thua. Jo, s'kam marrëveshje, s'është marrëveshje. Po është draftimi një kodi elektoral i cili kondicionon Edi Ramën. Po arrini marrëveshje për kodin elektoral. Si? Po arrini marrëveshje. Nuk është marrëveshje, është draftimi i një kodi elektoral për të shkuar drejt mekanizmave që sigurojnë votën e lirë. Se quani marrëveshje? Kami pyetje, po më ta them unë dakord. Tani ç'po kjo shpjegoj më pra ti po ulesh tavolinë me Edi Ramën, me gjithë me Edi Ramën. Me gjithë po ulem me kundërshtarin politik si i barabart. Dhe këtë gjë do të bëjmë çdo demokraci. E kuptova, po do të bëj pyetjen. Dhe ti mendon që duke ulur tavolinë me të, duke negociuar për të arritur një kompromis. Jo, mendoj, duke i hedhur gjërat në letër, jo se jam ulur në tavolinë me të, jam duke draftuar kodin elektoral që më shpërbet. Po shumë gjikuri me zotin Bylykbashin, nuk e di ai dini. Është shumë tavolinë. Po njerëz, njerëz do ta përfaqësojnë politikën apo jo? Një pyetje pra, një pyetje. Një njerëz me një emër, me një mbiemër, një nga politika. E djath, një nga e majta, një nga. Shikoj, unë dua të kuptoj. Po ti duhet të sqarosh me që unë nuk e kuptoj. Tani kam pyetje. Nuk duhet të keq. Ju mendoni që do dobësoni Edi Ramën në një kompromis të arritur me Edi Ramën, sepse Edi Rama është aq i trash, aq i paaftë sa ju do të ajitin tavolinë. Jo, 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 ju populli shqiptar dhe ne kemi thënë një gjë tjetër, që nëpërmjet asaj që kemi bërë, sakrificës, daljes nga parlamenti, ikjes nga 30 qershori etj etj, ne kemi detyruar këtë kundërshtarin politik të jemi në paritet të plotë në këtë. Kur sa i thotë ju ka detyruar juve nga rruga të vinin tavolinë thotë ai. Ore, se ç'thot ai, është detyra e jotja që t'i japësh popullit ashtu siç është e vërtetë. Ne po ja japim, dhe s'pot lejoj ti që ta keq interpretosh. Po, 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 me shpjegim, kupton për njerëzit, më qet. Ti ta shpjegoj se nuk është vërtet bosh. Shpjegimi për njerëzit? Po ti shpjegosh njerëzve, se ta thon. Edi Rama thot që unë e kam sjell dhe ka thënë dia dhe pa tjetër. E kanë sjell opozitën. Ju mund ta shpjegoni njerëzve këtë gjë sa i thon. Ishin në rrugë të thonë një gjë që njerëzit e din, është që në këtë vend ka nevojë për konstruktivizëm dhe për të bërë gjëra dhe jo për të ulëritur dhe për të bërë pal vetëm me konfliktin. Nëse ka një gjë që opozita shqiptare duhet mbajë një ekuilibër perfekt dhe është përpjekur të mbajë një ekuilibër të shumë të vështirë, është protesta, alternativa, qeveria hije, dimensioni alternativ dhe dimensioni denoncus. Dhe në gjithë mënyrën se si e ndërtove narrativën më parë, se unë po ndiqja nga ajat e zhoja, ti the qeveria, Partia Demokratike nuk ka shkuar te korrupsioni në reformën drejtësie dhe ka mbetur në agenda procedurash dhe kjo nuk e ka bërë atë një kartë shumë besueshme për etj etj dhe në mënyrë keq interpretative edhe u dukt në një moment sikur nuk ishte me reformën në drejtësi dhe nuk ishte konstruktive. Ndërsa unë të them tjetër gjë, që nëse ka një gjë që është bërë me tepri nga Partia Demokratike, është përmendja e emër dhe mbiemër, pa u marr fare me procedurën që procedura sepse në ritan dhe ti e di shumë mirë. Reforma në drejtësi nuk ka problem procedure, ka problem aplikimit procedurës. Dhe aplikimi i keq i procedurës nuk ka nevojë për platformë, se ti thua nuk pati një platformë. Ç'platformë?
nuk ka platformë. Nuk ka nevojë për platformë, ka nevojë për aplikim. Sepse the që edhe sot Partia Demokratike nuk ditë më japi një platformë, do ta i komshiu i më shumë mirë. Ai komshiu jo. Dhe kushdo që është në media nuk e ka fuqinë që të bëjë atë që Partia Demokratike bën, që denoncoj me emër dhe me mbiemër. Po, Partia Demokratike nuk ndalon këtu. Partia Demokratike, ky është morali. Vetë atë kuptosh. Po do të kuptosh. Tani kjo çështje është thjesht. Tani po diçka mund të likuar se kjo. Që ti e bën denoncimin, po më thuaj si do e korrigjosh, pra ky është problemi i besueshmërisë. Duke pasur, që njerëzit ju besojnë, pritaj sekond. Njerëzit ju besojnë, duhet i thoni çfarë do bëni ju, si do bëni ndryshe. Duke mos lënë, ju se thoni të gjë. Ju thoni vetëm Edi Rama. Edhe njerëz. Ne dimë që Edi Rama është kriminal. Kemi bile flet shtypi dhe më shumë se ju, flet dhe me emra, dhe me mbiemra, edhe më shumë se ne nuk flet dot, ndërtan edhe me statistikën flet dot. Ju flisim shumë, dakor. Por nuk ka rëndësi. Pra ne kemi mbaruar këtë fazën e diagnostikimit çka ka ndodhur. Nga Partia Demokratike, Partia Demokratike, Partia Demokratike është një parti. Në pluralizëm ka shumë parti. Dhe njerëzit zgjedhin mes partive të ndryshme. Ti jesh në opozitë nuk është shenjë të ri. Në pluralizëm është opsion. Është mision. Është opsion, mision. Dhe në opozitë ka shumë parti. Do të ketë shumë parti dhe secili gjen veten tek partia, secila do të ketë një alternativë. Partia Demokratike nuk ka qëllim që të rrëzojë Edi Ramën. Partia Demokratike ka qëllim të japë shqiptarëve një alternativë që shqiptarët ta rrëzojnë Edi Ramën. Shumë bukur. Pra, problemi juaj ka qenë që ju edhe tani kur flisni është rrezuar me Edi Ramën, po them, ne duam një alternativë. Pra Partia Demokratike do të japë një alternativë. Çfarë do bëjmë me reformën e drejtësisë? Çfarë do bëjmë me reformën e drejtësisë? Çfarë do bëjmë me reformën e zgjedhjeve? Mos i topa drejt dhe pastaj vijojmë, sepse ju jeni duke thonë, a shkohet në zgjedhje me Edi Ramën dhe un jam duke ju thonë. Unë mendoj që unë mendoj që me Edi Ramën. Me kundërshtarin politik, duke dobësuar, duke kushtëzuar, duke kërkuar qeverinë tranzitore, duke emëruar emrin mbi emër korrupsione, sepse mund të flasim. Duke kërkuar që e shënuar e zez mbi të bardh në kodin elektoral të kemi rregulla loje më strikte, mbasi mbarojnë këto të kodit elektoral të hidhesh dhe të kërkosh me vullnet politik domosdoshmërisht ndëshkimin e krimit elektoral, të bosh në 2017 dhe nuk mund të shkuar. Absolute, të lutem. Sepse po shiko, e shkuara mund të marrim me radhë flasim, ju kërkoni që ndëshkoni një fshatar për 50 euro, kur këtu nuk ndëshkojnë politikanët me miliona euro. Po më të ndëshkojnë, nuk janë të ndëshkojnë. Unë jam janë më tepër më tepër propagandë se sa realitet. Unë me këtë s'kam asnjë problem. Sepse ju po thoni do të fshatar që ka marrë 50 euro, do ta fusim burg, kurse politikanët do futen burg. Unë me këtë s'kam asnjë personalisht s'kam asnjë problem. Nuk kam as pushtet, as kam pasur tender, as kam pasur pushtet, as kam imunitet. Jo drejtësia, po mbi të gjitha drejtësitë të vinë dhe të hetojnë personin tim dhe jam krejtësisht rehat. Dhe ti e di shumë mirë që nëse flas në këtë mënyrë flas sepse vetëm me korrupsionin s'kam lidhje. Dhe sepse as kam pasur mundësi dhe as do ketë ndonjë lidhje me mua korrupsioni. Tani ju them tjetër gjë. Pra, denoncimi me emra që nga i domosdoshëm, siç ti the. Ne pas kemi ndaluar pra ke korrupsionin, jo se s'kemi ndaluar. Reforma në drejtësi është një paketë e cila duhet aplikuar. Në vetvete nuk ke çfarë platforme i bën asaj. Ne mund denoncojmë aplikimin e saj dhe themi që këto kriteret kur ajo dosja e Dvoranit apo diku tjetër të griset dosja, kjo është procedurë dhe kjo është aplikim dhe këtu është djalli. Po reforma është bërë keq që keni votuar për atë reformë që nuk ke për çështë tjetër, nuk ka rëndësi. Tani, ne do të vijojmë ne do të vijojmë të japim inputin ton, inputin ton që reforma të funksionojë. Ashtu siç ashtu pra cilës alternativa juaj? Pikrisht pra. Ashtu siç në çdo moment në lëvizjet e përsosur agati, për pa përsosmërin e presidentit, kemi qënë aty në absolutisht në çdo lloj opozitarizmi, me emër, me denoncim dhe me akt politik. Kështu që, më të përse kaq, unë nuk e di se çfarë kërkoni ju. Ajo që unë po ju them në këtë moment është, ka një mënyrë tjetër për të ardhur në pushtet përveç se me vot? Po më fal vetëm ti, shiko, ke një problem shumë të madh, ty s'ta ka thënë asnjëri fare. Unë them me vot vjet, juve provuat me protesta. Jo unë. Edhe bile, me protest. Jo, jo, pra, tani, këtë gjë nëse e ke për vetë terapi, që e përsërit vazhdimisht vjet me vot, ti mund ta thuash, po me vot vjet, gjithmonë. Gjithmonë me vot ka qenë, gjithmonë me vot do jetë, gjithmonë do jetë. Me zgjedhje vjet pushtet. Asnjë diskutor. Mendoj unë. Unë personalisht ju nuk në kuptoj. Bushati mendon ndryshe. Bushati deri tani nuk në kuptoj. Unë kemi gjënë vetë. Unë mendoj që bëhet me vot dhe bëhet me vot. Bushati deri tani nuk në kuptoj votën. Kaloi dhe çonte imagjinatën revolucionin. Po Bushati mund të flasë vetëm ju. Unë mendoj që vjet me vot. Tani shumë bukur, pra, jemi dakord bashkë. Jemi dakord bashkë. Ndryshim. Po, po, pra, po. Jo thjesht duke denoncuar. Po vjet me votë s'është regjim. Tani, heqim termin regjim nga ana tjetër, nga ana tjetër Meritan. Është vetëm votë. Arsyeja që ta kemi mund të tjetër nuk ka. Votën, që ta kuptosh ti, është nuk mund të bëni gjykatësin suprem ndaj rezultatit politik. Sepse thoni gjatë gjithkohës, na garantoni ju këtë kemi parë reforma gjithkohon. Reforma do të vazhdojmë na të shikojmë, sa ti tjetra do vazhdojmë shikojmë reforma. Produktiviteti, eficienca, rezultati, suksesi tyre është një çështje për tu parë dhe ka vetëm një mënyrë për të ikur nga politika, me votë. Për të ardhur dhe për të ikur nga politika iket me votë. Dhe në këtë sens, sepse po thua që juve kur ju bërit protesta, unë shkruaj ndaloni protestat se vihet në zgjedhje.
Kur ju ishit duke bërtitur për ta rrëzuar me dhunë i regjimin, unë shkruaja vazhdimisht. Se më thua përsëri këtë gjë? Pse përsëri këtë gjë me votë? Me votë dhe me votë. Gjithsesi ju keni dyshuar që vjet me votë e keni pas gabim. Sepse. Këtë nuk e bën dyshim asnjë shqiptar që vjet me votë. Po, që kemi e parë. Jo, mos fal një problem shqiptar. Ka një problem, ti çfarë them këtu? Gjithë shqiptarët minus Bushati. Sepse. Duke insinuar gjërat tilla, ngren pritshmëri të cilat nuk i bëjnë mirë zhvillimit të vendit. Kush i ka ngritur pritshmërit? Po, un apo ju kur vini në orë do ta rrezoni në orën 6 të çerek ditën e diel. Tani, unë e di shumë mirë. Se un i kam ngritur pritshmërit apo juve që thoshit në orën 6 të çerek ditën e diel dorëzojmë ramën. Po. Po pra, ja keni ngritur pritshmërit dhe keni mësuar njerëzit që mund të vinë pushtet pas zgjedhje dhe para kohe, me qeverit përkohshme. Nuk i keni thënë njerëzve që në demokraci 4 vjet. 4 vjet, 10 zgjedhje. 4 vjet, 10 zgjedhje. Ky është sistemi që kemi marrë në vitin 1990. Kur s'është thënë kjo? Kurse ju thoni vazhdimisht qeverit përkohshëm dhe tani që pothuajse erdhën zgjedhjet prapë kërkoni. Prapë kërkoni zgjedhjet parakohshme dhe qeverit teknike. Sepse është mekanizëm kushtozues që nuk ka lidhje fare. Ka fare, mekanizmi është ky. Ju them, unë do ta qep, nuk flas më. Do vini në zgjedhje me Edi Ramën kryeministër, pas zgjedhjet parakohshme, me shumë gjasa dhe pa qeveri teknike, për mund t'ja japin në gjë teknike sa për bërë, dhe vetë nga mundësi që të fitoni zgjedhjet është të bëni shqiptarë për vete, duke i propozuar një ndryshim të vërtet, të thellë, të këtij regjimi që sot pushtet. Të tjera, ju me ndonë se mund të mërën të avullin. Unë në rrëzër, përgjitit dita dhe njerë, rrëzër, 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 të kam parë të rrish në pozicione edhe mbështetëse. Të bësh gjithmonë tezën kundërshtuese nuk është ndonjë konstruktive. Po pra, un kam qenë kundër kësaj, un kam qenë kundër kësaj kur ju ishit protesta, un isha për alternativë. Kur ishit për alternativë, un isha për protesta e tjerë e tjerë. Kjo quhet pluralizëm dhe quhet kontrolli i pushtetit. Po pa diskutim, por ka edhe një gjë tjetër. Dhe njerëzit duhet të jenë e disa quhet një gjë tjetër politikës, sepse politikë nevoja për të shkatruar çdo gjë dhe kjo mund të jetë terapia jote, dakor? Nevoja për të shkatruar çdo gjë. Në çdo moment. Në çdo moment. Në çdo moment. Po. Po, pra ju, po, ju me mëlëton bulevar dhe ne me fjallë, pra fjalla jo është destruksion. Grita, fjalla nuk është destruksion. Edhe me protesta, edhe me protesta. Edhe dikush është destruksion, nevoja jo dhe për të kundërshtuar absolutisht gabuar, do gjë. Fjalla e lirë nuk është destruksion, Grita. Do të thoshe fjalla e lirë. Nuk është për popullin, e kuptam? Të mos e këthim personale, duha të gjojë mërtirin. Mërtiri atëhere... Diskutimi që po bëhet është rruga e drejtë e opozitës për të ulur në një tavolinë e cila do të çojë në një marrëveshje për reformën zgjedhore, për të krijuar një draft. Është rruga për të larguar nga pushteti Edi Ramën. Po në gjykimin tim diskutimi shtrohet gabim që nga pesha që japin ulës në tavolinë. Është për mua kjo ulja për të bërë një kod zgjedhor nuk është ndaj gjë që ka një rëndësi thelbësore politike. E para nuk është diçka që ka qenë në agjendën e gjithë palëve për të po bëhet për të japur rrugë vajtjes në zgjedhje të opozitës. Dhe të mos harrojmë që kemi patur, nuk e di ndoshta na ndoqë edhe në pjesën e parë të debatit. Kemi patur një dyvjeçar ku opozita ka qenë jashtë institucioneve. Pra ka një kontradikt, një përplasje këtu midis rrugës së saj radikale gjatë këtyre dy viteve dhe uljes në tryezë për kodin zgjedhor, për të hyrë në zgjedhje pa fituar asnjë nga kauzat që kërkojnë këto dy vite. Për këtë duhet të them, shiko, po të shohësh të gjitha opozitat në Shqipëri kanë kaluar një cikël. Fillimisht cikli i denoncimit, konsumohet kjo, fillon rruga, protestat, deri tek 21 janarët në përgjithësi, deri pastaj, kur konsumohet dhe cikli dhunës, fillon cikli i ofrimit të alternativës. Dhe mua më duket se edhe opozita e sotshme po shkon në të njëjtën vimësi, domethënë si gjithë të tjerat. Në gjykimin tim, ajo për çfarë po bëhet reformën, pra diskutimi për reformën zgjedhore, nuk është diçka thelbësore. Opozita nuk e ka kundërshtuar problemin e zgjedhjeve tek reforma, pra tek kodi elektoral. E ka kundërshtuar tek zgjedhja e votave, tek përfshirja e grupeve të armatosura, kriminale në zgjedhje, tek edhe fenomene të tilla ku vota blihet në burim, jo tek numrimi apo tek gjërat e tjera. Tani, ajo unë në gjykimin tim më shumë se sa palët këtë tryezë kërkojnë ndërkombëtarët. Ndërkombëtarët kanë nevojë që të shfaqet një sukses, pra ne i ulëm palët, i kaluam krizën politike. Domethënë kjo është sa për faqe. Më fal se kjo është sa për faqe. Domethënë është një gjë për nuk është për faqe, është një prej pikave të vendosura nga BE-ja. Domethënë dhe palët janë të detyruara dhe për mua më duket habi që i kërkojmë opozitës mos ulet në tryezë kur kjo është një prej kushteve të vendosura nga BE-ja. Me sa kuptoj edhe kolegët analistë nuk po thon përkundrazi, po dëgjoj se Aminin kjo është rruga e vetme, pra rruga e institucioneve etj etj. Në fakt e ka mbrojtur këtë gjë gjatë gjithasaj kohe, gjatë dy sezoneve në Open. Debatin nëse kanë ulur.
Problemi është kjo rrugë radikale që ngriti pritshmëritë për largimin e Ramës, e sigurisht një rrugë jashtë institucioneve shumë e fortë, kthimi në një tryezë për të hyrë në zgjedhje, duke mos arritur asnjë nga këto kauza dhe duke ulur në një tryezë e cila mund të ulë para 2 vjetësh. Disi e përkthen shqiptarit thjesht këtë, lanë zgjedhjet, lanë parlamentin dhe shku në ulën me Damianin. Një sekond. Nëse keni zgjidhur që jepni konkluzionin tre bash, të më falësh Ergjys shumë. Nëse na keni thirrur për të na dhënë konkluzionet tuaja, mbani për vete, por nuk janë konkluzionet tona. Sepse ju keni konkluzionet e tavolinës. Po, keni të konkluzionet e tavolinës dhe mirë bëni. Është komoditeti atij që nuk ka nevojë të jetë vit parë. Është një luksi pa parë ky. Edhe është një gjë shumë e mirë. Edhe kjo është një vërtet një komoditet i pa parë, sepse normalisht që kjo lloj regjimi i thotë Bushati, regjimi është vërtet. Po të marrë vesh të gjithë kish regjim, do veprime shumë të forta. Edhe këto nuk ishin humbje kauzave. Kjo ishte vërtetimi i kauzave. Se më thonë do bërim rrugën normale 4 vjeçare. Ato ishin shumë mirë. Ky regjim, fal, po le mos ndryhy. Regjimi ishte autostradë. Regjimi nuk i kriju autostradë, u kriju pengesë. Edhe ju bën të gjitha llojet e rezistenca me të gjithë mënyrat, format dhe larmin e tyre. Ai që do të thotë humbi kauzat, mendon si Edi Rama, keni drejt mendoni, jeni të pavarur. Kurse e vërteta është që ky që ka sot këtë pamje, ky perceptim mbar popullor sot. Do të thotë ju Bushati mendon si Edi Rama. Jo, nuk e kam për Bushatin fare, Bushati mendon si Bushati. Ore mos bëjmë korrektime për atyre që them. Më le të korrektoj unë burrë dhe unë. Po ti je edhe një konkluzion. A jemi në debat këtu apo jemi në prologje? Jo, debati ju është ky. Ti thua, dolën këtë, kjo ka usumbi, kjo. Thua ti. Po sigurisht unë. Po thua ti. Po sigurisht. Po si e ti? Po un kam mendimin tim, ti e ke mendimin tënd, un e kam mendimin tim. Bushati është për mendimin e vet, po si e mendimin e vet. Në qoftë se doni të, në qoftë se keni dëshirë që supozojmë masi dëgjoni, bëni reflektim, kjo është mirë. Në rast kundër, do bëjmë një gjë, do drejtohemi kamerës e flasim me ju se ju jeni. Ne gjithë dhe kush kemi shpresë se cili do reflektojë. Kjo është, më falni ju vazhdo. Tani jemi në demokraci dhe na lejohet pak mendimin e lirë. Jo, ti s'do mendim i lirë, ti dhe konkluzione. Jo, dash vetëm u bile bëra pyetje. Imagjino se alargish ata ajo që thua ti, u bëra pyetje, jo konkluzion. Disa herë rresht. Okej. Mërti e mbaroje. Përdorosh këtë. Domethënë ideja që ndron këtu, çështja është që djegja e mandateve prodhoi një situatë konfliktuale politike, prodhoi tension, prodhoi një krizë politike e cila e çoi vendin vërtet në situatë problematike. Dhe kjo nuk mund thuash që është dështim për sa kohë që ajo vërtet prodhoi ndjeshmëri të lartë tek shumë njerëz ndaj Edi Ramës. Pra ajo sepse jo nuk kot është ky cikli i opozitarizmit. Pra që konfliktualitet dhe pastaj shkohet drejt alternativës. Justifikohet. Dështimi ke rrugë. Ah, dështimi ke rrugë pa për nuk e dëgjoj dhe nuk ju lutem ta respektojmë pak zotrin, ta dëgjojmë se edhe kjo nuk ka drejt. Po, mërtiri. Pra që të thotë, është krejtësisht normale, cikli i opozitës së rrugës, djegja e mandateve, dalja nga institucionet, pavarësisht se në gjykim tim vlen të diskutohet, unë jam për një politikë më institucionale, por gjithsesi ka provuar efekt në shkatrimin e imazhit të Edi Ramës si udhëheqës. Tani, patjetër që për shkuar në zgjedhje do ketë një moment... Dhe këtu s'ka debat. Si s'ka debat. Deri këtu me dhe i në dakord. Ska debat. Tani, duke qenë se ju gjithë bini dakord që me Molotov nuk shkohë zgjedhje, pra do vi një moment që pale do ullëm për të gjithër zgjedhje si do shkojmë zgjedhje. Dhe pa tjetër që reforma zgjedhore, më shumë se sa zgjidhë në i gjë nga aspekti i organizimit zgjedhje, është një hap për të ullur palet në tavolin që të bjen dakord mbi moduset në rrëmjet cilave do shkohet të zgjedhje. E para kjo, e dyta, ka një gjë problematike në gjykimin tim, që ka të bëj edhe me gjykatën kushtetuese dhe me gjitha e gjërat e tjera. Opozita, me sa poverej, po përpiqet të krijoj agendën e saj politike, termat e saj debatit politike, e tjere tjere. Të paktën që nga pastërmeti, por edhe nga pandemia, unë vëre që thelbi, zemra e themi gjithë aksionit politik të opozitës, ka qenë ekonomia, shkatrimi që ishtë bërë nga mungesa e masave ekonomike gjatë pandemis, dhe pra këtu ka qenë përqëndruar aksioni opozitar në vjetë përgjithme. Në gjykimin tim,
hedhja e debatit në për çështje të tilla, siç është gjykata kushtetuese, siç është edhe reforma zgjedhore tani, është vetëm shpërqendrim i aksionit politik të opozitës duke përcaktuar termat e debatit në hullin të tjerë që nuk i interesojnë po opozitës. Vazhdojmë debatin. Qëndrojmë te opozita. Nëse flasim për reformën drejtësisë, sigurisht është shumë e rëndësishme. Jo, nuk do flasim, nuk kemi ke reforma në drejtësi. Flasim më vonë për reformën drejtësisë, po. Tani, unë nuk po them çfarë mendoj unë. Unë jam një spektator që shef opozitën televizor. Dhe kam dëgjuar nga liderët kryesorë të opozitës që Edi Rama është krahasuar ose kanë thënë i kanë gjitur mbrapa Edi Rama Ben Ali, Edi Rama Mubarak, Edi Rama Kadaf, Edi Rama Chavez. Dini në një nga këta që ka rënë me votë. E mbani mend si ra Kadaf. Nuk mundesh Bushat. Dhe ta quash Kadaf dhe të thuash do erdhzoj me votë. Ose po ti bashkosh këto dyja, i merr njerëzit për idiot. Ka që thjesht. Dëgjoj, Kadafi dhe këta janë figurat cilat kanë pra shtetet ku Libia si bien regjimet që nuk janë në Europë. Ne jemi si në Europë. Atëherë mos e etiketo si Kadaf, kurse është në Evropë, mos e Kadaf në Europë, është realisht. Tani ç'është që ndron, që betejë këtu bëhet nën mbikëqyrjen e disa arbitrave ndërkombëtar. Dhe unë nuk jam dakord fare me shpërfillin totale që ti i bën këtyre arbitrave. Nuk është çështje as për këtë dhelje, as çështje e ku diun afeksioneve ndaj ambasadorëve. Por praktikisht është realiteti ka treguar që pa një mbështetje ndërkombëtare ti nuk vjen kurrë në pushtet tuaj. Fatkeqësisht, ky vend është sepse ky vend është protektorat dhe ndikohet në mënyrë ekstremale si asnjë vend tjetër në botë nga ndërkombëtar. E kuptova pse nuk flisni për atë që nxori Ilir Meta. Bushat, ta mbaroj Bushat. Po logjikove si vasal i protektoratit, jam dakord unë. Silva dhe kur të japi, kur të akordoj fitoren protektorati, mos gri sallat me ne. Po kam një pyetje, çfarë do të bëjmë zgjedhjen nëse jemi protektorat? Më fal, më fal. Ergjys, kam një pyetje. Nëse jemi protektorat, çfarë bëjmë zgjedhje? Vemi bën një paradë me ambasadën amerikane dhe vendos ajo kush vjen pushtet. Një sekond, ose të përvojë opinionistë. Po jo me opinionistë, ka të bate me opinionistë, çka më thonë? Me të dyja. Zoti Vasili, grati flas. Ndoshta ti nuk e di, po i flas me të dyja tagra. Po pyeta unë më the, është analist? Me të dyja tagrat po i flas. Tani mos u bëj, bëu korrekt në atë që thua. Ai po flet si analist. Kur flet si analist Ergjysi, mos nxjerr konkluzione për këtë pjesën tjetër. Mos nxjerr konkluzione opozitare, sepse nuk është korrekt, nuk është ndeshme nga ne. Tas ti jemi korrekt, sepse ato që the ti nuk duhet të kam. Falë, jo të themi gjë, se the jo këtu ka rënë andaj këtë, për te buximin tënd shumë të madh e frikës tonë të papar, se ne jemi shumë trembur ti e mëtrim nga ne. Tani po them ka gjë. Po ti ishte për ndërkombëtarët, po ti ishte për ndërkombëtarët. Po. Djegë mandateve, nuk ishte një konformizëm apo kënaqësi ndërkombëtare. Ishte një hap shumë i fortë që shkon të pikrisht në kundër saj. Ka gjërat më të mira që ka bërë këtë opozit. Ka gjërat më të mira, po sigurisht shumë mira. Edhe kemi bërë ne, nuk e ka bërë njëri tjetër. Po, bravo i që. Në ullumë. Ure, bravo i që. Mos të rathoni atë që bërë. Po, pritëm i më jemë të vazhdojmë prapë, pëse zdo përzashtu ti më do t'i talja, ti më do t'i. Edhe ka. Edhe kjo që është i qatë do të do. Kjo është komplementarizimi gjithë lojve të aksionit, sepse po të mos ta konsideronim regjim, si shtu ati, nuk digjini mandatet ne. Po, bravo. A, bravo. Këtu jemi dakord. Bravo. Dhe këtu, në këtë moment, në këtë mes, nuk kemi këtu të gjëmë didaskalira kritike dhe teorike, sepse terreni është tjetër, është një terren në kufi të regjimit, apo s'është kështu? Padyshim, këtu s'kemi. Dhe njëkohësisht ka gjë, është i terren evropian. Dhe kur të kërkosh pranverën arabe në Shqipërinë evropiane, tash o ke ti një sfazim ka gjë. Një minutë, Martiri, një minutë. Unë s'kam asë kompleks asë bësh pranverë asë bësh 97-2 këtu. Problemi është, kur e quan ka daf, nuk mundet të... Lere, e more me përemi më të vazhdoj e shtutimin, të ka jo po vazhdoj të thefë. Dhe duhet edhe po vi këtu. Dhe përse të kohë nësaj? Se këtu, ideja është që po bërë opozita. Po si më opozita, zdo të shikosh. A, ke një paregjykim? Po, gjithë të pranuar, po rri paregjykuar. Tani, vinë dy evenimente, prit me durim, prit. Me të gjitha shqinat, kjo ka qenë këtu e fort, mandat. Kjo ka qenë këtu, erdi puna, dy njërët më dha. Njërë unike, tërmeti, pandemija. Tani, në qovë zdo më thua është i mua,
që roli qoftë me të pandemisë, pandemia që një gjë e pa apokaliptike, nuk është e parë në botë. Në qoftë se ke parë ti në një opozitë, edhe për qartë, që të kishte aktiv, nuk jo aktive, alternativë po desha profesionale, po zgjidhjet, po në plan ekonomik, në gjitha pikpamet. A, mund të mos i ndash, mund të mos pëlqej zgjidhjet, mund të jesh. Mos po flasim për aktivitetin. Prit, pusho, jo mos u fut, mos u fut. Jo, po pusho, jo, pusho as kujt. Po ta marrojmë të lutem. As kujt, jo mua që drejtoj emisionin. Do tani të lutem, me ulim nervozizmin të gjithë. Okej. Ndjes, po të kërkova ndjes, vazhdoj. Vetëm mirësisht më lër ta mbaroj. Okej. Mirësisht. Dhe po them ti gjë. Dhe tër ky në 360 gradë, edhe në teren, edhe këtu, edhe këtu, edhe te programi, edhe te pandemia, edhe te gjëra tjetra, në të tërë 360 gradë, ç'do bëj një pozit më shumë? Pa më thuaj ç'shmeti pa bërë? Ja, da të përshatë i se gati. Por te i kritizit të një replikë, trudhen. Pasim, objektivisht të shë, qovë të duham të jemi objektiv, qovë të duham që kemi gjetur këtë, se kemi më të letë, që t'i bje më pozitës, se të bëjmë këtë faktin e nej po këtej, dhe nesër në vitorën e opozitës, e dakord se masë dhe buam, atëre nuk shkëm kërë. Pushat. Asë jemi korrekt me jetjet. Jo, replikën me ty, thashtë, të mbarosh ti me kisha replikë. Jo, s'kisha replikë, më kisha një shpegim. Jo, e vetë mja gjë, s'kisha asun replikë. E vetë mja gjë është që për ekonomi debati, mos përmëndim kur debatoj me njëri tjetin gjërat për cilën bje dakord. Unë nuk kam, groso modo, ne vretje për mënyrën si usol opozita gjatë pandemis. Ose gjatë tërmet. Nuk kam. Unë jam këtu për debatuar me ju, për ato që unë kam dyshime, për ato që unë në bindjen time mund mos i keni bërë mirë. Po të si e dyshime, do më. Se është bete e humër, dhe kjo, me ty. Nuk e e dyshime. Ashtu si kurse zbindja mund nga dyshime dhe të tërë. Për shumë, për shumë. Jonë kuptimin ma linë, fjallë. Prandaj vjetë në debat, që unë parashtroj dyshimet e mija, ju të thoni versionin tuaj, dhe njerëzit këfjellojnë nga debat. Nuk është e thonë që ta kushtë mund jetë pa tjetër njëri tjetërit, mund dalim edhe shusë shkërë. Kjo është një shprese prakët që ti mushtë në njëri tjetër. Për replikë, sepse kryon të ideja që, të më thonë, kjo që unë të sa po thash është në nështrim ndaj nërkomtarve dhe këthejme në vasalit të tyre. Tani, qështë e shumë e thjeshtë? E the vetë. E the ti këtë dhe në ustatë pasaj. Jo, jo, ti the ne jemi protektorat, duhet cilemi si subjekte të protektoratit. Bushat, unë konstatova që jemi protektorat dhe nuk thashtë se si duhet cilemi. Tani po mundohem të arsvjetoj se që farë mund bëtë në këpushte. Dhe më thënë, ideja është që opozita provoj rrugën e agresivitetit dhe të mos pyetur për ndëkontarët. Kalojt e këmëllotovët, dojgjë mandatet, nuk u futë zgjedhje, donde dishtë edhe kutit e votimit, po gjithë të dimi që përcendimi që i matë dhe personi a zakonshëm. Tani, në kushtet kur, kemi të bëjmë një pushtet që ka kapur të gjithë pushtetet, duke fillu nga bizneset, mediat, kudion, shoqënjë civile, këto pushtetet e pavarura, pushtetet gjysor, prapër ka kapur të gjithë, është super pushtet, ka një super struktur, ka dhe krimin organizuar, mbas vetës, ka gjithë shka. Nga nga tjetër, arbitrën ndërkombëtar nuk mbajnë anën tënde kur ti djeg mandatet, kur ti bën politikë në rrugës, kur ti gjuan me morë ato, e tjerë. Në falë, si do vikë e unë pushtet? Më të cili është mekanizmi që mund vjetë në pushtet këtu? Kjo është pytje logike. Pse? Tu fillon debatra. Tani, po pikërisht pra. Tani, duke provuar politikë në rrugës, kush ishte ideja që të provojmë një krizë politike, të tregojmë fytyrën e vërtet të saj qeverisje, dhe të detyrojmë ndërkombëtarët që t'i ulim palët në debat për gjetur një zgjidhje. Sepse në kushtet ku ishin, opozita ishte komplet jashtë loje, sepse pushteti ishte akumuluar gjithçka në dorë. Ndërkombëtarët duke çan kokën për këtë, ama deri diku u ulën sepse po kërkojnë dialog. Në momentin që ndërkombëtarët kërkojnë dialog sepse nuk duan të ketë krizë. Pra, në një farë mënyre, koha e presionit mbaroi, tani duhet vi koha e një momenti tjetër që është momenti. Okej, vazhdon debatin. Nuk duhet të thësh normale kjo, nuk e di ku është problemi këtu. Okej, ta mbaroj Bushati dhe dua të rikthehem te Duma me disa pyetje. Bushat, pashë kishit diçka për debatuar. Ka dy probleme. Do me thënë, teza e parë është, kur ke ndërkombëtarët kundër, a i bjet murit me kokë? Jo. Unë them dhe sidomos ajo që tha dhe Zoti Vasili, unë dhe ju, jo në pozicionin e politikanit, po në pozicionin e vëzhgusit dhe të kritikut politikës, duhet jemi të prirur të mbrojmë qëndrimet që një parti politike, një politikan,
te ai duhet prevalojnë parimet dhe jo kulisat. Pra, jo në qofë se unë besoj në diçka, nuk e qoj për para besimin tim, sepse Donald Luja nuk bie dakord me atë që unë besoj se është e drejtë. Kjo është pastaj të përligjësh politikën për politikë që të rriqet nga parimet dhe kërkon pushtetit e dyta. Me këtë. I marrin dhe një nga një, po është kishe edhe të dytë. Po. Kur ka ndonjë gjë politike, me filozofisë morale. Zoti Vasili. Se përfaqëson politikën. Zoti Vasili. Jo, dhe si tezë. Jo, fal, po jo si tezë, është si tezë. Unë dua të demontoj si tezë. Po dëgjoj një sa ka provuar. Atëra ia fut kod se opozita se si. Jo, ma i ka pikpamjen e tjerë. Zoti Vasili. Më falni, jo, po e keni debatin bashkë pastaj. Jo, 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 debatin fare, unë debatin kam me ty. Jo, jo. Jo, ti jo dhe tezë, më sinja debatë tani. A i po thot që opozita u sol të shumë. Ti po thuaj, ja ke fut kotë që opozita së sil shumë. Atër vazhdo më bushin mundin ati i mua. Nuk u fut do të mua debatë me Ergysin dhe shisë. Zanat, i vjetër. Nuk është problem, unë ka mendinë tim. Po ju më është debat i deshme, nuk është debat personash. Po ju më jo, po kjo, së është korekti kjo që më. Bëhet debatin me mua, s'ka problem. Jo, debatin është kjo shumë i thjeshtë. Veprimet nuk kanë qënë në atë në konformitet me atë një thua ti, një konformitet. Atër, kjo Ergysit për ju bje poshtë. Iku e para. Vazhdoj me dytën. Por është po plasë me ty, më dhe nuk përte. Po, më dakord, po e tha i tezën, nuk kundërshtova tezën e ati. A i po e mendime, s'po ti po ishtë në teza të një. A i po jep disa mendime. Ti të një i specifikoni bën teza. Të lutem, të lutem. Po mi pra, mi bimendime dhe një i tjetëri do plasë, si zove cili. Do kohë që ndërtohet. Të lutem, o se ti një të tezat të shpejt. Jo, jo, një minut, një minut. Mërtiri, mërtiri, do më presësh pak, të lutem. Vasili, bimendime dhe njëri tjetërit do diskutojmë, apo jo? Gjojeni, me që duhet të dish fjalla tezë, ka shumë komponente që të ndërtohet. Nuk ndërtohet teza me një fjalë që dëgjon nga dikush. A e di shumë mirë përcaktimin enciklopedik. Teza ndërtohet kaq shpejt, është bllok. Ajo është, nuk është tezë. Jo, kjo është tezë. Dhe është një gjë që ka zënë rrënjë në politikën shqiptare, që edhe bashibozuk, legend, korruptuar të jenë ndërkombëtarët, ne nuk duhet shkojmë në konfrontim me ndërkombëtarët. Pavarësisht se çfarë ndodh sot me gjykimin e gjykatës kushtetuese në Kosovë dhe gjithë kulisat që luajtën amerikanët, vetvendosja tregoi në Kosovë që dhe një forcë që për parimet e saj fërkohet me ndërkombëtarët, edhe makinat e Unikut mund të dalin forcë e parë në një vend. Pra, në po, por sot duhet të shkojë prapë në zgjedhje, meqenëse jemi te Kosova. Kombi shqiptar po rrëzuan ka pushat, e rrëzuan nga zgjedhja. Gjykata kushtetuese ka marrë vendimin. Po, ka problem. E rrëzuan se këtë po them, do të thonë zgjedhje po Kosova, do flasim pjesë në fushën e jote në politik apo prevalon me sorekrat vlautina. Unë mendoj që ti lëm pak teorit, të kalon në publicitet dhe të rikthehemi në një mund të rri dhe pa përgjigje për tiri se jam shumë vonë me publicitetin. Një fjali, të luta. Një fjali, tashi, nga gjitha aspekte të filozofisë moralit, një qëndrim i drejt, i cili qonë në pasoja problematike, a i është i pa moralshëm. Nëse ti bën veprime me kokëforci mbi parimet e tua, të cilat mbajnë ramën në pushtet dhe mbajnë këtë qeveri që të vazhdojë të bëjë gjithë këtë që po bën, kjo do ishte një pozitë e pamundur. Deri tani praktika ka treguar të fortë piruetat dhe dredhjet e një pas njëshme kanë lënë ramën në pushtet. Asnjëherë në këto 7 vjet konsekuenca nuk ka rrëzuar ramën nga. Nga degandet tani. Më the që duhet të qëndrojmë me kokëforci kundër ndërkombëtarëve, kundër gjykatës, kundër gjithë mendon kur mendon që mbron një kaos të drejtë. Ky është problemi. Kur mendon që mbron ti po të shuar që e drejta nuk ka vlerë kursa... Okej. E drejta ka shumë vlerë, po ka... Batutën se duhet jam në publicitet të që përnë me urgjens, po. Inkonsekuencët e Bushatit janë të vlefshme. Inkonsekuencët e pozitës nuk vlerë. Okej, publicitet. Rikthehemi në debat, sigurisht debati është i nxehtë në hapësirën publicitare. Ndër të tjera duhet t'ju pyes zonja Duma, Basha ka deklaruar në një intervistë në mbrëmje se qeveria tranzitore është kushti panegocueshëm. Nëse qeveria nuk e jep, majoranca nuk e jep, çfarë do të bëni? Nuk do t'uleni më në tryezë, nuk do futeni në zgjedhje? Termi kushti panegocueshëm është kushti panegocueshëm. Pra nuk negocohet, do t'i jepet dhe pas një diskutim.
po sikur nuk nëse nuk jepet. Sikur është veprimi politik që do të ndjek. Është detyra e opozitës që pasi mbledh forumet e veta merr vendimet e veta se ç'bën për këtë. Por lajmi dhe vendimarrja është e rëndësishme kur themi është kushti panegocueshëm. Është i panegocueshëm dhe kaq. Në këtë kuptim unë nuk besoj që juve, domethënë ne duhet vazhdojmë po sikur. Politika është përditshëm, ndiqet përditshëm dhe zhvillohet përditshëm dhe si e tillë do të shikohet në atë moment. Por padyshim këtu ka një është me vlerë debati i gjithë në një mënyrë apo një tjetër. Bushati thotë nëse quhen gadaf duhet sillesh si me një gadaf. Pa diskutim që këto nuk ka absolutisht asnjë fenomen jetë, jo më politik, në real politik që të jetë bardhë dhe zi. Nuk ka. As ngjyra bardhë dhe zi nuk ekziston në vetvete. Është ose mungesë e dritës ose përthyerje e dritës. Pra, në realitetet reale shqiptare, unë do preferoje që ne të hymë në një hudhi ku të flasim konstruktivisht, si bëhen gjërat në këtë vend. Jo se si të adhurojmë forca politike të cilat prodhojnë pa stabilitet në vend, krijojnë vetëm konflikte. Unë nëse ka sot një mision të bukur, opozita shqiptare, Partia Demokratike, është misioni i saj konstruktiv për të bërë gjëra. Dhe shqiptarët jeni të bindur që janë duke pritur me shumë ankth që një orë më përpara, mbas sigurimit votës lirë dhe kushtëzimeve që do t'i bëjmë, të marrim pushtetin dhe të ndërtojmë gjëra për shqiptarët. Në qoftë se, dhe këtë jam e bindur sot dhe në çdo moment po të më pyesni, ne do të shkojmë në zgjedhje, do të hymë në votim, do të sigurojmë mekanizmat sa më shumë të mundemi dhe me vot do të hedhim këtë regjim nëse doni ta quani, këtë pushtet, këtë qeverisje, këtë keqeverisje etj etj. Kjo është rruga dhe kjo rrugë do të ndodh. Se kemi bindur ne shqiptarët apo jo, që kjo nuk është qeverisja që ata meritojnë dhe i duhet një qeverisje tjetër, absolutisht po. Që po presin ata me minuta, dje, jo nesër, që të shkojnë zgjedhje dhe të votojnë kundër Edi Ramës dhe pro një alternative konstruktive nesër, që nuk do të jem kurrë personalisht për të zgjidhur një situatë vetëm duke prodhuar konflikt pas konflikti, konflikt pas konflikt, nuk është qëllim i një partie politike që do të zhvillojë vendin, të prodhojë në emër të parimeve apo principeve konflikt krizë pas krize. Qëllim dhe misioni i Partisë Demokratike dhe Opozitës Shqiptare është të ndërtojë alternativë e cila shkon në fund fare, jo tek metafora e shumtuar tek domatja e shqiptarëve, po pikërisht edhe tek domatja e shqiptarëve. Pra, mos harrojmë që nëse ne bëjmë ndonjë debat këtu, në fund duhet të prodhojmë diçka. Dhe kjo diçkaja që duhet prodhuar, duhet ketë rezultat për jetët e njerëzve. Unë personalisht besoj që vendosja e fokusit prioritar, këto janë bërje detyrash në një farë mënyre. Kodi elektoral etj etj është një pjesë e ndërtimit të institucionave në letër. Nuk mjafton. Nuk kemi për të mjaftuar. Keni për të parë që s'ka për të qenë fare kjo lufta. Kjo është vetëm një fillim i një lojaliteti që kemi ne për të qenë një forcë e cila njeh shumë mirë se çfarë do thot forca e institucioneve. Je në demokraci, do të sillesh si forcë e cila e njeh se si ndërtohen institucionet. A kemi qenë ne që nuk kemi pyetur asnjë moment për të ruajtur stabilitetin përkundrejt demokracisë? E po, nuk ka pra. Më shumë se një parti e cila ikën nga sistemi, jo duke e djegur, nuk e ka djegur, ka lënë ato mjete që e bënin pseudo-demokraci, që e bënin institucionin gjojat justifikushëm si kur ishte parlament, dhe tha që këto nuk janë institucione funksionale. Sa ko nuk janë funksionale, nuk janë institucione, dhe ne po luajmë me mjetet demokratike për të ndërtuar në mënyrë demokratike një vend demokratik që përmirësohet dita ditës. Nuk është perfekti, nuk jemi perfektët, mundet që të kemi plot element tonët, por ama, një gjë e them me bindje dhe me absolutisht bindje, që duhet shkojmë drejt një diskuri cili ndërton diçka. Jo na shikon gjithmonë në parime a prodhojmë apo jo konfliktet një pasnjëshme, të cilat në fund fare prodhojnë kriza të mëdha që nuk janë politike, janë ekonomike. Janë kriza të cilët zhdukin investitorin e huaj, zhdukin absolutisht mundësinë për të qenë ky një treg evropian, zhdukin mundësinë që ky tregu i vogël të shkojë nga ai tregu i madh evropian dhe kemi kaluar sot në një situatë që në vitin e 7 vazhdojmë diskutojmë të jemi mbrapa Maqedonisë Veriut për sa i përket agjendës së integrimit. A jemi përgjegjës për këtë gjë? Në të madhën e vetë dhe në të voglën e vetë, pa diskutim që duhet të jemi përgjegjës. Unë jam për atë forcë politike e cila prodhon një gjë në fund ditës. Nuk jam për atë forcë politike e cila, meqense është vetëm konstante e një gjëje, duke goditur dhe atë dhe këtë dhe këtë, në fund fare nuk ndërton asgjë. Kjo është diferenca me midis qenurit në politikë. Fillimi i prodhimit, po thonë. Dhe patjetër, midis qenurit në politikë dhe qenurit në analizë. Analizën mund ta bëjmë perfekte. Kur shkon në territor, kur shkon atje, në fund fare duhet prodhosh. Një koment për
kushtin e panegocjueshëm? Të qeverisë tranzitore? Kushti panegocjueshëm është sinteze e asaj që quhet qëndrueshmëri politike në emër të parimeve. Pra nuk është një as kapriço e opozitës, as kënaqje në një meraku të opozitës, është luftë për të realizuar ato që quhen standardet themelore që japin mundësi njerëzve që të shprehen në zgjedhje. Çdo lloj betaje për këtë çështje është vetëm është një luftë e mirë dhe sado e ashpër të jetë është krejtësisht e motivuar. Pasi fund fundit është e vërtet që ne pavarësisht se është regjim duhet mundur me votë. Kjo është një gjë që e cila nuk lëviz. Se cila është presioni me të gjitha instrumentet që bëhet për të arritur të kjo vot, pra me të gjitha llojet e instrumenteve, kur them me të gjitha llojet e instrumenteve, kjo është një çështje që është në vlerësimin e opozitës. Me qëndrim shumë të fortë sipas situatës, po e kërkohet moderuar, pra po pa bërë hapa pas. Okej, përpara se të fillojmë të flasim për Kosovën, do qëndrojmë edhe disa minuta në debatin mbi opozitën dhe do flasim për disa nga le të quajmë teori konspirative, edhe pse të tilla nuk janë. Përflitet në media, sidomos në media online, për një marrëveshje Rama Basha, për një përplasje midis Partisë Demokratike dhe LSI, sa të vërteta kanë në këto. Do të diskutojmë tani mbas një inserti. Në datën 17 maj, Lulzim Basha foli për marrëveshjen e nënshkruar 3 vite më parë me Edi Ramën, dhe teksa kërkoi ndjes, premtoi se diçka e tillë s'do të ndodhë më kurrë. Koha tregoi shumë shpejt se u gabova. Dua të garantoj sot shqiptarët se ky gabim nuk do të përsëritet më kurrë, se opozita është e vendosur. Do ndërmarr të gjitha hapat demokratik për të vendosur për largimin një orë më parë të së keqes shqiptarëve, që është Edi Rama. Edhe pak ditë më vonë kryetari i PD-s theksoi se nuk ka marrëveshje me Edi Ramën. Gjatë një interviste për ABC News, kreu i opozitës akuzoi Ramën si burimin e këtyre thashathemeve, por në fakt zërat që flasin për një marrëveshje Rama Basha janë më shumë të afërt me kryedemokratin se me kryeministrin e vendit. Deputetja Rudina Ajdari tha hapur se është koha që Lulzim Basha të mos bëjë marrëveshje me Edi Ramën. Edhe Agrunduka deklaroi se pavarësisht presionit që ka nga aleatët apo shoqëria civile, kryedemokrati duket sikur nuk ka vullnet për të ndryshuar sistemin duke bërë marrëveshje me Ramën. Sa i përket reformës zgjedhore, kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi ka deklaruar se ka qëndrim të njëjtë me Lulzim Bashën. Jo publikisht, PD dhe LSI duket se ndajnë tek raporti me ndërkombëtarët, me të cilët opozita pati një përplasje 2-vjeçare, por tashmë Basha po flet me ambasadorët për të ardhmen dhe jo për të shkuar në politike. Our discussion was firmly focused on the future. Diskutimi ynë ishte i fokusuar për të ardhmen dhe jo për të shkuarën, dhe veçanërisht folëm për rëndësinë se si udhëheqësit shqiptar duhet përmbushin pritshmëritë e popullit shqiptar, sikurse kanë premtuar për të përfunduar reformën zgjedhore më 31 maj. Ky nuk është një afat kohor që e ka vendosur ambasada amerikane ose ndonjë faktor tjetër i jashtëm. Ky është një afat që udhëheqësit e kanë vendosur mbi veten e tyre, vetë ata. Opozita ka një punë shumë të vështirë përpara, por jam e inkurajuar nga biseda që pata këtë pasdite dhe pres me kënaqësi rezultatet. Zërat për krisje brenda opozitës janë shtuar së fundi nga heshtja e Partisë Demokratike për akuzat e presidentit dhe mesazhet e diplomatëve të huaj që komunikonin për emërimin e gjykatësve të kushtetueses. Zhgënjimi i mediave u bë publik pak ditë më parë kur deklaroi: "Unë kam marr fjalën nga Zoti Basha se do të hyni në zgjedhje, pastaj ata mbajtën atë qëndrim dhe kështu edhe ashtu." Platforma me 14 pika e presidentit nuk pati jehonën që pritej në opozitë. E siç deklaroi vetë presidenti Meta, kreu i saj Basha do të ketë të njëjtin trajtim si kryeministri. Atëherë, përpara se të jap fjalën faktorit politik, dua një mendim nga Bushati, Seamini, sigurisht edhe Mërtiri. Pse rikthehet gjithmonë kjo tezë një marrëveshje Rama Basha? Për dy arsye. E para, prej propagandës gjigande që bën makineri e propagandës të Edi Ramës. Do të thonë, Edi Rama sa më shumë ndjen që braktiset nga shqiptarët, aq më shumë i mbetet shpresë diversioni midis opozitës. Dhe pra ka një
vektor të madh të propagandës Edi Ramës që e fryn këtë. Tani pyetja lën këtë më janë është a jep edhe ta gji për ta ushqyer këtë lloj propagande opozita? Këtu unë mendoj se po. Pse? Sepse ne mund të themi çfarë do duam, por marrveshja 2017-s Basha Rama, që ju e tregua, nuk që as parimore, nuk që as transparente, dhe dha rezultatet që dha. Ishte një nga gurët e themelit që soli këtë forcim të regjimit jemi sot. Kjo është e para. E dyta, jo që vëre unë, në basë 2017-s dhe këtej, sa më arrogant dhe brutal bëhet Edi Rama, aq më shumë squllet opozita. Po të shofësh qëndrimet e opozitës në këto dy vjet, është një kurb që vjen në rënje të radikalizmit, jo në forcim. Ku është premtimi për Republikë 3? Po vinë zgjedhjet për një vit. Asnjë gjë, zero. Ku janë premtimet për referendume, për thirrje të zgjerimit të një fronti opozitar? Opozitën, që kur e mbaj mend tun... Shtiri kështë kjo referendume, se duat të të ndjek, se kuptova, thire për referendume, për hapin e fronti opozitar, se ishte një nga të reska që madhe, se që gjithë do të fillin, ku fillon e ku marron. Ma se kam qenu një pa qartë, asë qaroj. Në një nga platformat e opozitës, e thënë dhe disa nga Zoti Basha, ka qenë angazhimi me që ndryshimet e vitit 2008 e mblodhën pushtetin vetëm në pak duar, dhënia e zërit qytetarve. Dhe kjo bëhet në mungesë zgjedhje edhe me iniciativat për të rritur... Po ku shef, ka një hapër të... Po shef, po ti zbëndot fare në disë. Nuk lëviz asnjë nga kjo ide, por duke qenë pushtet do bësh mekanizm se është i blokuar si mekanizm praktik i aplikimit e referendumit. Se ti e disë si zhvillot një referendum. Dhe ti e di një duhet e vlerësoj një gjukatë kushtetusa dhe gjdo test, dhe të flasim... Në qofë të duham të hedhim, hedhim, po të hedhim gjera që rrinë. Po, pasi ke thënë... Në qofë se do të papranosh një të vetëme. Po, pasi ke thënë fjallën, më thua një hapë konkret që ke bërë në këtë drejtim... Nuk të qëndronë kjo tezë. Si do qofë, të gjithë të imbrojë, s'ka problem. Ta lem këta? Jo, s'ka problem imbrojë. Shume vështirë të androsh mëndirë. Dhe edhe kur t'jap fakte objektive, ti prapë me të shtejote, rri, s'kam pëse të tim imponoj, dhe nuk kam drejtë. Iku, do tjetër, as mundimin për të ullur, as mundimin për të ullur, për ca njerës që mund të kishin mirë, mund të kishin gabim, por mblodhën 50 firma me i detë mirë apo të gabuar për të ndruar sistemi. Në një kohë që predikohet zgjerimi i frontit opozitar, dhe unë opozitën e mbaj mend që kur opozitën e Sali Berishës në 2005 me Fatmir Mediun dhe ato katër fytyra janë që bënda. Dhe këtu thuet, jemi përballë regjimit dhe duhet zgjerojmë. Më thoni sot, pas opozitës radikale, kush janë prurët e rejat kësaj opozitës? Figurat të marra nga shoqëria civile dhe që janë afishuar pro Bashës, pro jush. Nuk gjej. Do me thënë, ka disa pika për të kthyer një luftë gjelash me Ramën dhe për mos krijuar një front opozitar. Dhe këtu pastaj kthehem ke ajo që mua më ka ngel fiksim, edhe në një moment kur hapet një mundësi për aleanca, për rritje të frontit, si për shembull mesazhi i Ilir Medës, opozita hop të rriqet në guackën e vet. Unë e interpretoj dhe këtu ju mund të thoni prapë që e kam gabim, se nuk duhet lëmë protagonizëm Ilir Medës dhe më mirë varrozim një çështje sëse ta çojmë protagonizmin ke presidenti. Pra, ky sakrifikim i kauzave opozitare që janë dëshire qindra mira vetëve, sakrifikohet për një leadership shumë gjushtë opozitës. Beson që ka një marrëveshje midis Ramës dhe Bashës përpos unë më shumë nuk di, se unë pa fakte nuk flasë, nuk di të ketë në i marveshje. Ajo që kam unë frikë është që edhe Lulzim Basha e kupton që është përbal një regjimi,
përballë një regjimi i cili është i pamundur të mposhtet me votë dhe shpeshherë flirton në mendjen dhe në veprimet e tij që hajde më mirë do jetë ndajmë pushtet me një pushtet që nuk e mundim dot. Po i lezon ëndra tash i lezim bash. Jo, jo, i lezoj. Tash u bëre si lezon filxhat, po ëndra duhet të jetë tash. I lezoj veprimet. Po mirë, ja lezoj ëndra. Jo, jo, i lezoj. Bëj un avokatin i lezim bash, po do të lezoj veprimet. Thua që lezoj ëndra. I lezoj veprimet sepse nuk kuptoj dot. Po do të thua që lezoj që ai ëndra tani. Këtë përpjestim të shdrejt midis shtimit të arrogancës së pushtetit dhe squlljes të aktivitetit të opozitar. Squllën e ke, është fiksimi ytë kë, nuk e hejtë do të fiksim. Tani, nuk e, në opozit marxist-leninistës bëjmë do të ne. Kjo ka vdekur bashkë me atë kohë që iku. Tani, asë një kauzët nuk ka squllje. Shqyrë që nuk e bëni do të, por për mua squllje është. Kire është squllje? Po më thon. Ti stua do të shulja. Ja ta thot, ta thot. Në këtë. Se do keti ta thosh ta debatoni. Unë jam i gabuar, po un para një viti, un para një viti shifja joj sa thonit ju, po mitingje me 30.000 veta. Sot shoh mitingje me zimblidhni 200 veta. Dhe pse? Jo, jo. Dhe pse bëj? Dhe pse shoh këtë? Nuk do marr fare ta komentoj. Se po i gënjeve njerëzit dy herë me radhë që do shkojnë tretzoj me Diramën. Dhe pastaj të tredhi një palmer me mjekër, nuk të vinë më njerëzit. Themi gjë? Ti gënjesh për herë tretë. Nuk të vinë. E pranon kundër argument. Padyshim. Ah, bravo. Për këtë jemi. Në rast se mbas palmerit që the ti, ka ndodhur gjithsej 9 mitingje të mëdha. 9. Ti nuk i numëron se ti nuk i shikon. Se ke po e vendosi do rishte palme nuk lëvizti, e ke ndar. Ja u ja. Le ja fat. Kam gabuar un, gjykoj njerëzit që ju keni bërë opozit. Nuk do të kthej. Opozit më të fortë se para palmes. Dakor, për të thënë. Ti ke garantuar debatin, le ta mbaroj. Po, patjetër. Dakor. Tani, e para kjo qëndron. Po po, e keni bërë më të fortë. Qofse do ta pranosh. Të rriqem un, ma keni bërë më të fortë vitin e fundit. Dakor. Nuk kemi, jo. Ah, tani ta shpjegoj vitin e fundit. Vitin e fundit në rast se do të jesh objektiv, bëj një kompromis me veten që ti jesh. Pse? Dhe për vitin e fundit pati disa evente të cilat e pamundsonin atë që quhet aktivitet shumë i madh të tipit protestës. Sepse ndodhen shtatori, nëndori, ndodhen dy evente të jashtëzakonshme, siç janë shtatori si asgjë. Ishte tërmeti 21 shtatorit, po s'ma mendi ti po e pa vetë fiksim, ti nuk të thot asgjë as tërmeti. Ndodhen dy njëra pas tjetrës dhe kemi afër 4 muaj që merremi pandeminë dhe megjithatë, prapse prap jemi përpjekur ta çajmë edhe këtë korras, por nuk e kemi bërë qëllimisht për të mos krijuar një problem që ishte problem saktësisht që kishte të bënte me një event që ishte pandemia. Vasili, ju vetë trembeni dhe marrveshjes së Rama Basha, një marrveshje e tjetër? Mor po ka një gjë që e vetmja pjesë e parë e deshi ta bënte Bushati, se me veten e tij nuk bën kompromis, ka pjesën objektive që nuk e cënon. Ishte që vetëm ëndrrën e interpretoi. Marrveshja Rama Basha as ka pas, as nuk ka, sepse po të ishtë jo, korrekt, ju, fal, jo, jo, në sensin... 7 maj. Po lema të thamë, po themi të një basë 7 maj, dhe unë nuk e kam arru 7 maj. Kur thoni s'ka pas? Po lema 7 maj, ti ke qenë studi, unë kam qenë në paradhome, di shumë mirë, di dhe më shumë të raqë. Dhe po them tjetër, me gjitha kujtojmë se ka arru Bushat. Po ne deri para një muaj, dëgjuam marrveshje Rama Meta. Që e kështu apo s'që? Që afrimi i Ramës me Metën. Mos më thoni që nuk është thënë kjo. Një flirt pra, në pranverë. Po, një flirt në pranverë, po. Pra gjithmonë vështirësia është shumë e madhe në raport me humbjen e madhe të terrenit me opinionin, gjithmonë shpik këto lloj fabulash që kërkojnë të mbajnë. Asnjë gjë të vërtetë në këtë asnjë ftohje midis jush dhe Partisë Demokratike. Që tani që të ne të marrim kohën. Është këtë rrezikuesit tonë. Për hamendjet që hedh Edi Rama nëpër studio, unë e quaj humbjen më të madhe të kohës. S'është marrje kohë. Dhe kaq ju bëjni shërbim sa të doni. Jo, se kam bërë ju, se kam, nuk duhet t'i ofendoj. Për para thash, kemi dëgjuar, dëgjova një muaj gjysë për para, zjenin, me u afrua Rama Meta, kështu. Dhe bën shumë mirë. Ju më jo nuk kam fare, unë duhet them, shkrin njëra gjiri dhe tjera. Kur je djegur nga qumë që është mirë t'i frysh dhe kosit, do me thënë, interesi publik është jo të vësh nga ato vijat e kuqe që rëdzohen 4 të mëngjesit,
po të vësh një vizë të kuqet pa negociueshme. Po pse Bushat, kemi 4 gjysmë, 4 gjysmë. Unë ugdhiva, sugdhive ti. Asnjë flirtim. Po ti sugdhive, teatri idhim, edhe jo ti u prish, nuk u prish vetëm teatri. Asnjë flirtim. Jo, po mi ma pasuaj këtë gjile, mos bësi kusht dëgjon. Po po. Në 4 gjysmë mjesit kam qenë unë aty, s'ke qenë ti. Do dalim video se thoni ka Erion Velia video si kanë ikë njerëzit, po është tjetër punë. Është tjetër punë. Po është një video. Unë jam gdhir mo. Po shumë mirë. Po çm thotë do dalë videot e Erion Velis, po çfarë? Një sekondë. Po ja, po çfarë do të them me këtë? Po çfarë do të them me këtë? Ditën që ikën do i shohim si kanë ikë njerëzit. Fal, un po them çfarë. Por dorin te opozita aty tani mos mbyt të bëjmë debat kok. Ditën e dytë dorin te gjithë opozita do bujoj aty. Gjete njerin te opozita ditën e dytë aty. Po le pra tani gjithë premte prita. Fal. Le bur. Po le mos bëj. Prit aty gjithë premte gjithë natën serpë. S'kam vajta si ditë, unë ta them. Po atëherë mos komento fare. Jo, jo. Jo, le mos komento. Jo, unë nuk bëj gjithë veshë, si çfarë atë. Jo, jo, dakord. Apo që kur është puna për të rezistuar, çka rezistoi opozita. Ata që bajnë në aliancën këm, si ishin opozitar fare. Nuk e dëgjuar mua të vë në vit kuqe. Unë e vura. Po jo, po ishte jam i pasopi, jam i pasopi për vit kuqe. Ti s'mund komentosh parimisht edhe kur ndodh një gjë e jashtëzakonshme që atë bëjmë me qytetin ku leve u rrit aty, edhe bën sikur për ty është larg sakina. A kjo s'mund të rri? Jo, sepse unë kam. Jo, po nuk shkon. Kjo lloj predika, nuk mund predikosh pa fund. Po predika. Ja ku ishte? O do çdo betejë, çdo betejë që luftojnë opozita mos e mbështet. Po atë mund ta kishit bër. Jo, ka një. Mund vinin jashtë, ja mund vinë aty. Debat teorik. Jo, jo, debat praktik. Do më thënë. Unë s'kam pse rrjet, s'kam ne nuk kisha në një hall, kisha vetëm si. Absolutisht, absolutisht nuk kishe pse. E mund ta ndanim natën bashkë. Po kur rri dhe sri dot, kur thua rri dhe sri dot, nuk ka problem. Do të rrugë ti. Spranoj un komentin nga ku ai që rrin shtëpis në refuzoj të komentoj mua që sakrifikoj. Problemi është. Jo, unë, ata i sakrifikojnë kanë sakrifikuar 27 muaj dhe janë. Ka njerëz. Tjetër gjë. Ka njerëz njerëz që janë mësuar t'i mbajnë të ndënjurat në disa karrige. Unë them që çdo njeri duhet t'i mbajë të ndënjurat e veta te karriga e vet. Parim nuk shush, pa, nuk mund të bëhesh dhe pjesë kauzash edhe gjykues kauzash. Në teori e mirë, këtu, po ti e pikisht në këtë rast. Po të bëj detyrën e vet atje ku gjykon kauzat edhe edhe po të bëj secili detyrën e vet. Por kjo është normale. Do të bëjmë një emision tjetër që do të bëjmë të normale janë të tua. Çfarë normale padyshim. Edhe nuk ka problem, edhe nuk janë të rëndësishme. Ne kemi të marrëveshje drama bashkë me ta në sikë. Do të thon problemi që të kthemi ke problemi. Unë po them që ky nuk është alarmi kot. Ky është, kjo është një klithëm që vjen nga shumica e shqiptarve që po çojnë për ditë mesazhe. Asnjë flirtim me Edi Ramën, edhe i dyshuari për flirtim me Edi Ramën sot mund të kryqëzohet publikisht, sepse njerëzit që janë djegur nga qumshi tani i fryn dhe kosit, dhe unë i kuptoj për këtë. A mund ta thoni me plot gojën këtë Duma si flirtim me Edi Ramën? Ç'është ka flirtim? Ne jemi në sakrifikim, në kundërshti me këtë që e kemi quajtur keq qeverisje, regjim etj. Etj. Mund themi plot nga këto. Këtë flirtimin, pastaj këto janë terma mediatik, të cilët bëhen për të sigurisht për të rrezhur vëmendjen, por një gjithmonë kur gjykohet një ngjarje, duhet shikuar kush përfiton nga kjo. Dhe përfituesi i këtij thashë themi, ngelet gjithmonë ai që ka nevojë për këtë marrëveshje, që këtë nevojë për këtë marrëveshje mund ta ketë vetëm Edi Rama. Është vitin e 8, ligjësia politike për disa për historitë politikës, pa diskutim, ndodh rotacioni, por pa diskutim për shkak të varfrimit, ndodh edhe rënja e regjimeve, kap në 90-ën, regjimi ra, thelbësisht, jo vetëm për drejta politike, por më së shumti për varfrimin e njerëzve. Pra, kujt i shërben? I shërben Edi Ramës dhe duhet automatikisht të kuptohet kjo, se populli shqiptar është shumë i zgjuar që të kuptojë se ku i shkon qëllimi i kësaj gjëje. Pra, si në pozita fituesi, kur je duke marrë pushtetin, nuk ke asnjë arsye pse të bësh një marrëveshje se ke bërë një marrëveshje tjetër. Kush është marrëveshja tjetër? Sot, nga pikpamja numerike, koalicioni opozitar është fitues, numerikisht. Është fitues. Sot koalicioni opozitar është fitues. Kush do? Si jo, s'ka sondazhe, po flas numerikisht. Çfarë përfaqësojnë numerikisht forcat opozitare sot? Nëse sot do të përkthehej forcat opozitare, mandatet e tyre, efekti tyre në terren. Sot është i gjithë në një kamp opozitar është fitues, nga pikpamja numerike. Shtoi kësaj pak nëjësin e një qeverisje djerë 8 vite, që e shkretoj vëndin, shtoi kësaj krizën e të mërshme që ndodhi nga ekonomia, që unë e quaj pandemi ekonomike, jo vetëm pandemi e koronavirusit, shtoi kësaj me dhjetra biznese të cilat sot në automatikisht janë duke mbyllur dyert dhe duke kërkuar tregje jashtë Shqipërisë,
automatikisht sot të gjitha ato që janë trajektore dhe tandema shkojnë tek fakti që vetëm një gjë nuk ka nevojë të bëj opozita shqiptare lidh ndonjë marrëveshje. Pra nuk ka asgjë të vërtetë. Nuk jo vetëm që s'ka të vërtetë, por duhet thënë në mënyrën më qerrse dhe më demaskuese që kjo është vetëm një propagandë e një të humburi që është Edi Rama. Dhe i Leverdis vetëm atij. Në kushtet fitusit ka nuk ka asnjëja ta mbyll vetëm një moment. Vetëm një moment. Ktu ka një gjë. Sjellja, stërsjellja me ambasadorët e tjerë. Unë mendoj që një nga gjërat që i themi pak por që besoj që vlen të përmendet është që sa i përket të gjitha deklaratave të ambasadorëve, unë nuk e kam dëgjuar ndonjëherë kryetarin e opozitës, Lulzim Bashën, që të thotë përveç se një shprehje. Unë nuk komentoj shprehjet apo qëndrimet e ambasadorëve, që më duket një nga qëndrimet më konsistente dhe më konstruktive të mundshme sa i përket qëndrimit ndaj palës ndërkombëtare. Dhe në fund fare, Eni, ajo që thuhet ku e kemi alternativën, ku e kemi grupin e tjerë e tjerë, është ligjësi politike që këto gjëra, të gjithë kjo, ky grupim, e gjithë kjo që quhet qeveria hije dhe plot elementë të tjerë, ndërtohen disa muaj para ditës së zgjedhjeve. Ose ndërtohen në momentin e zgjedhjeve parakoshme me terapi shoku, me njëherë, ashtu siç automatikisht nuk do të jenë përveç se figurave që njihen politikisht. Partia Demokratike deklaron gjatë gjithë kohës që pa diskutim do t'i ofrojë votuesit shqiptar hapjen e saj dhe hapjen drejt shoqërisë. Këtë do ta bëj pasi të mbylli prioritetin e parë, që është sigurimi i votës. Pastaj do të shfaqë alternativën, sepse nuk është një forcë naive që pas zgjidhur problemin e votës të jap ushqim atyre që duan të krijojnë këto elementet e pandemive mediatike për të folur, e bën përpara se kishin marrëveshje, e bën në kohën jo të duhur sepse duan të ulin tonet e tjerë e tjerë. Jemi duke ndjekur një rrjedh prioritetesh që është e domosdoshme. Se Amini dhe Mërtiri, ju lutem sa më konqes, më duhet të kalojnë në pjesën tjetër, duhet të flas për Kosovën. Se Amini, mendon që ka realisht terren apo është propagandë, Dirama? Jo, nuk mendoj se ka marrëveshje dhe bie dakord që kjo është një thashëthem i cili i intereson Diramës dhe fryhet nga Dirama. Problemi thashë theme nuk është ai që i thotë, është a beson apo jo. Dhe përderisa ne flasim sot, është një thashë theme i cili për një arsye universitet tjetër ka një fuqi besimi, për shkak të marrëveshjes së shkuar, për shkak të tavolinës rrumbullakët, për shkak edhe të faktit që tani prap flasim për një qeveri tranzitore, kalimtare, por që ajo prap bëhet marrëveshje me Dirama, gjithsesi. Çështja nuk është kjo, çështja kryesore është që në gjithë këtë gjë që ne po të kthehemi, është që në Shqipëri ka një nevojë të madhe për ndryshim. Një pjesë e madhe e shoqërisë shqiptare kërkon një ndryshim të thellë nga kjo që ne kemi. Dhe e meta kryesore e opozitës është që nuk e ka afruar ndryshimin. Pra nëse ka afruar një opozitë ndaj Edi Ramës, nëse ka afruar denoncim të Edi Ramës, dhe nëse edhe ka thënë po themi që është e papajtueshme me Edi Ramën, nuk ka përqafuar ndryshimin. Dhe një nga problemet është që Partia Demokratike është një parti politike, edhe nëse jesh një parti politike. Pluralizmi është shumë i madh se kaq. Dëshirat e njerëzve mundon dhaja se kaq. Sot në Shqipëri ka me qindra mijëra njerëz, 50 mijë ke me firmë që nduan ndryshimin e sistemit. Partia Demokratike nuk e ka rrokur këtë aspirat. Ka kërkesa për ndryshimin e komplet regjimit, jo vetëm të Edi Ramës, edhe të oligarkëve, me programe, me vizione caktuara. Dhe fakti që Partia Demokratike nuk i ka rrokur këtë aspirat për ndryshim, ka lënë një hapësirë shumë të madhe në opozitë. Për këta njerëz që dëshirojnë gjëra caktuara, që nuk e shohin Shqipërinë që Edi Rama është gjithçka e keqe, po edhe Edi Ramën e shohin si një evolim i një të keqe e 30 vjeçare në Shqipëri, që na nuk kemi krijuar dot demokracinë, kemi krijuar dot mirëqeverisjen, që ne kalojmë nga kriza në krizë. Këta njerëz sot nuk e gjejnë veten tek vizioni i opozitës. Dhe programi bëhet ditët e fundit, po vizioni i opozitës është i qëndrueshëm. Opozitat kanë vizion politik, ata kanë një koncept si duhet të jetë shoqëria. Dhe ky lloj boshlloku që është krijuar ka krijuar mosbesim tek njerëzit. Për shembull, fakti që ishin 50.000 firma që kërkonin ndryshim sistemi dhe shumë persona të tjerë kërkonin ndryshim sistemi, nuk ka rëndësi, ja vlen apo s'e vlen ta ndryshosh sistemi, nuk ka rëndësi kush është sistemi më i mirë, por ka një aspirat për ndryshim sistemi dhe Partia Demokratike që është në opozitë, nuk e që opozita do të thotë ndryshim, nuk e përqafoi këtë aspirat, por është duke bërë negociata me Damian Çiknurin. Kjo vetvetiu përkthehet në sytë e njerëzve që nuk thellohen shumë politik, që shikojnë gjërat më artificialisht, më sipërfaqësisht, përkthehet që po mund të ketë. Unë po them nuk ka, por është lënë shumë hapësirë për të besuar që ka. Dhe kryesisht është lënë përgjithësisht për kësaj, për mungesës një vizioni të qartë për një ndryshim të thellë. E fundit është dhe sot ka një arrogancë nga opozita, dhe unë e vëre kudo. Po të kundërshtosh opozitën, ti punon për Edi Ramën. Po të bësh opozitën opozitës, ti je armik. Kanë harruar që ne jemi pluralizëm. Pluralizmi do thotë ka 100 ide, ka 100 parti në opozitë, mund të ketë 1 milion parti në opozitë. Secili beson këtë dojë, dhe kjo zëmë thënë asgjë fare. Në qofë se opozita do që njerëzit mos e kritikojnë opozitën, qofë se opozita do që
ata të mos admirojnë Edi Ramën ose mos votojnë për Edi Ramën, atëherë opozita duhet të përfaqësojë këto aspirata që njerëzit të jenë me opozitën. Sepse të mharrojmë një gjë, pse është sot Edi Rama në pushtet? Me armë është Edi Rama sot në pushtet. Është sepse edhe Edi Rama ka mbështetjen e vet në publik, që opozita e neglizhon. Pra ne po flasim sikur gjithë populli është kundër Edi Ramës dhe Edi Rama me 100 ushtar po mban Shqipërinë nën kthetra. Jo, Edi Rama është në pushtet sepse një pjesë e shqiptarëve votojnë për Edi Ramën, një pjesë oligarkëve janë me Edi Ramën, një pjesë e mediave janë me Edi Ramën, një pjesë e grupeve shoqërore me Edi Ramën. Nëse opozita nuk i rrok këto aspirata dhe ti përfaqësoj dhe ti bashkoj, atëherë do jemi në situatë që do jemi, që Edi Rama do ketë më shumë kollaj që të manipulojë, sepse i ka të gjitha ato mjete që të manipulojë dhe përhapi dhe këtë lojë kashatëm. 60 sekonda kam, duhet ta mbyll. Të lutem. Për sa i përket marrëveshjes, marrëveshja jemi po. Duket një marrëzi, ideja që ose duhet bër marrëveshje ora shëvdiqja. Politikanët bëjnë marrëveshje kur ato janë në favorin e tyre. Ditë sidomos për një marrëveshje post-zgjedhore, pra një qeveri e përbashkët. A kjo pastaj është, unë këtë se besoj, këtë më duhem pralla, po nuk besoj. Shiko, marveshja është takuar, këtë dihur, është takuar, kanë bërë marveshje Churchilli me Stalinin, ose Rugova është takuar me Miloševićin, në nështë, është mëse normali që në politikë këtë marveshje... Kur ishte peng Rugova, po je peng shkon ke Miloševićin. Jo, po je peng shkon. Rugovën e quan ndërkombëtarët, nuk e mori me zor Milošević. Nëse, çështja është që në politik patjetër që do përcaktohen rregullat e lojës dhe rregullat e lojës përcaktohen mbi një marrëveshje. Nuk mund të ketë garë dhe betejë politike pa rregulla loje, që do thotë nuk mund të ketë garë pa një marrëveshje paraprake ose pa një dakordsim mbi të cilën zhvillohet për betejë. Unë duhet të them një gjë që unë nuk bie shumë dakord me Neitanin për sa i përket faktit që jemi vend pluralist. Mos më duket fare vend pluralist ky ku jemi, për sa kohë që ne nuk kemi mjete, instrumente, institucione ku ta përçojmë pluralitetin e bindjeve, pikpamjeve tona në dorë. Ne jemi sot në prag, themi, në mos është instaluar plotësisht të një regjimi autokratik. Që okay. Do thotë jemi përballë një regjimi ku një njeri në munges të plot, në shpërpim fillet plot të ligjeve, institucionet vendit, udhëheq okay. Me tekat dhe dëshirat e veta. Cilësinë e demokracisë së Shqipërisë pastaj bëjmë debat tjetër. Që prej kësaj, unë besoj këtë që nuk fokusi i çdo force pozitive që sot kërkon të shtypë para ndryshimin apo të eliminojë, duhet që të ketë në qendër të vëmendjes largimin e këti rreziku të okay. Rënjes në autokraci të plot dhe shfuqizim të demokracisë. Ecim se nuk kam më minuta, kam panelistët e tjerë që më presin, ju kërkoj shumë dje. 60 sekonda kërkon Greta Duma, 30 kam. 20 fare, kjo është çështja këtu. Pa dyshim që gjatë kësaj periudhe ne kemi pasur një debat të zhvendosur plotësisht drejt opozitës. Dhe pranon apo s'pranon opozita, kjo s'ka lidhje fare. Nëse debati vlen, opozita do ta dëgjojë, është detyruar të pranojë kritikën dhe çdo gjë tjetër. Por jemi sot në një situatë qesharake në të cilën mbi vendosja e çdo çështje, sikur që opozita të jetë në pushtet, është tepri. Pra, mos harrojmë kushtet, pozicionin, ai sa ka bërë, atë që kaluan ka bërë sekunda. Dhe arsyet se për cilat nuk duhet gjykuar për te një pike. Unë e kuptoj që e shikojnë si forcë zgjidhëse, por nuk por është në pushtet. Por kondiço, 30 sekonda e Vasilit. S'kam që shtoj vetëm kaqë. Që pretendimi për të kritikuar opozitën është pretendim legjitim, po dhe ata që kritikojnë duhet jenë zëmër hapur e ta dëgjojnë. Edhe në një herë, në qofë se mundet të reflektojnë e gjë, do ishte një gjarje madhe, por nuk shpresoj se do ndodhë. Vasili Duma, Mërtiri, faleminderit që ishit me mua. Për Kosovën do të qëndrojnë Bushati dhe Neritan Seamini për të lidhur më pas edhe me panelistë të tjerë. Faleminderit, publicitet dhe rikthehemi shumë shpejt, flasim për ngjarjet në Kosovë. Rikthehemi, do flasim për situatën në Kosovë, atje gjykata kushtetuese siç pritet ka dhënë vendimin, një vendim i cili nuk pranon zgjedhjet e reja dhe autorizon një qeveri pas zgjedhjeve, një qeveri tjetër në Kosovë. Prezantoj më një herë, qëndruan në panel Andi Bushati dhe Neritan Seamini, është profesor Pascal Milo me ne në Skype, mirëmbrëma profesor. Mbrëma. Faleminderit shumë që jeni me mua dhe Fatmira Kolçaku, nën kryetare e vetëvendosjes.
Mirëmbrëma, më dëgjoni? Po, po, përshëndetje. Përshëndetje. Perfekt. Dua ta filloj me ju, si e pritet të vendim? Po, zonja Vasili, prej momentit kur e kemi aranxhu këtë bisedë, dhe tani ndodhi edhe vendimi, dhe thjesht, thënë të drejtën në një shtet që pretendon të jetë demokratik, është vërtet lajm zhgënjys, është lajm zhgënjys sepse në një parkur me po përmbyset rezultati i 6 shtetorit, po përmbyset edhe vullneti qytetarë. Ju e dini që ne mund të them lirisht 20 vite e kemi prit një qeveri si kjo që tani më është. Po, pa tjetër, po, gjykata kushtetuese e Kosovës ka vendosur me vot unanime, ta kujtojmë këtë, që vendi nuk shkon në zgjedhje pas mocionit të mosbesimit. Keni një koment për këtë vot? Thjesht, unë isha përgatitur para prakisht të qëtash që të bisedonim në një situatë kur ende nuk e kishim vendimin dhe unë isha thellësisht e bindur që gjykata do të vendosë në frymën e kushtetutës, isha e bindur në që gjykatësit janë të obliguar të jenë profesional në vendimet e tyre. Për mua shumë zhgënjys ky vendim, mirë po ne mbetet që në struktura tona ta qëtojmë dhe do të të këj pronunësimi imi tani është ende tjeshtë në Egjipt jemi tani më jam, unë jam në shtëpin time në pej e dë gjova sikur edhe jo këtë vendim, pa pas rast edhe qoftë edhe me një bashkë partijak do të të me... Po thoni që gjithka që ju po thoni është mendim personal dhe jo një mendim partije? Ne kemi tjeshtë, ne jemi përcaktu, ajo qka është ditur tashmë, është që ne kemi mendu edhe jemi të bindu që zidhja ma e mirë kanë qenë dhe mbesin zgjedhjet, sepse ne konsiderojmë, ju e dini që shumë që ka ndodhi në këtë kohë pandemie globale, diçka që farë ndodhi në Kosovë nuk ndodhi në asë një shtetë bile dhe në ato që nuk konsiderojnë demokratike, ka pas raste kër opozita është bashku me poziten, apo ndoshta edhe ka mirëmbajt, do një qeveri që në ku ishte në detyrë, për ta menagju këtë situatë rëndë kësë që unë si epidemiologe, të dhemish desha atë ju përshëndes edhe juve në ne jemi një, unë nuk e një, unë e kufiri në shokë, në thjeshtë si një barirë inexistente, sepse Shqipëria dhe Shqipëria janë një, si pas bindjes të e me zve dhe unë janë shme ljumë të, që jemi në një pasë, kur jemi në përmbyrje, në një farëpurme, ne dim që nuk mund të themi që jemi plësisht qetë, por jemi në një situatë shumë atëbolishme. Më pozitive, pa tjetër. Zonja Kolçaku, doja të pyesja, a do të ketë protest nesër dhe a mund të ketë eskalim të situatës si shka ndodur në të kaluarën, apo është ende herë për të folur për këtë? Ju sot si gjithë ishim dëshmitar të një performance, kjo ishte një loj testi që pasoj pas një testi që vetë qytetarët eftun kanë bërë dhe para praktisht një performans. Mund të them një gjë, ju nëse pak i keni përcjellë debatët e kohëve fundit në Kosovë, në kohën e dirisa ishte masa e përkohshme me gjykatës kushtetuse, jeni ndoshta edhe ju të njëftum rrjetë të sondajëve edhe asaj disponimit qytetarë në Kosovë. Qytetarë besoj do t'jen shumë vendosur, ta shëtutje, sepse ata e kanë qarë që u përmbys dhuneti të tëre. A do t'ket protesta në esër, Zonja Kolçaku? Spicani, unë në këtë moment nuk më të them, unë thash një gjë, këtu ne do t'kemi, është ajo që është shumë e pritshme, do t'kemi një pak nësit madhe qytetarëve. E kuptoj. Sepse thashtë më një qeveri e zgjedhë në njërë demokratike, një kryeministr që deri tani, është një kryeministër me popularitet jashtëzakonshëm në Kosovë dhe një qeveri e cila realizon një pas një sukseset e përkundër faktit që ju një dënduar, sepse unë po e riteksoj edhe një herë. Në Kosovë ndodhi një padrejtësi e madhe dhe po tentohet grabitë të pushtetit. Ato që është një vendim sot. Jam e qartë. Vazhdojmë dhe panelistët e tjerë, do rikthehemi sërish. Profesor Milo, si e konsideroni këtë votim edhe këtë lajm të mbrëmjes vonë? Unë njoftova para se të vija të jemi pranishëm në emisionin tuaj. Gjykata kushtetuese është autoriteti suprem në interpretimin e kushtetutës, përjedhoj çdo forcë politike, pavarësisht paknajsive që mund të ketë
duhet të respektoj vendimin e gjykatës kushtetuese. Sepse në një republik parlamentare kushtetuta është ligji themelor i shtetit, pavarësisht pa kënaqësive që mund të ketë rreth vendimit ose komenteve që mund të bëjnë rreth vendimit, në fund fundit vendimi duhet të respektuar. Kështu që takon leadershipit të vetëvendosjes që të mblidhet, të gjykoj dhe të vendos, pa dyshim. Unë për mendimin tim do të thoshe që duhet të mbyllet kapitulli i reagimeve dhe i protestave në rrugë dhe të filloj një jetë parlamentare normale dhe pa dyshim që mendoj Kosova pavarësisht se do të ketë një qeveri të re, shumë shpejt për mendimin tim do të shkojë në zgjedhje. Dhe mendimin tim personal, zgjedhjet janë rruga më e mirë për të dëshmuar edhe një herë tjetër demokracinë funksionale përfaqësuese në Kosovë. Por në rastin konkret, vetëvendosja mendoj që duhet të fillojë jetën institucionale, të reflektoj edhe ajo vetë për mënyrën se si administroj qeverisjen e shkurtër të saj, se për mendimin tim dëshmoj pjes përvoje dhe fleksibiliteti për të mundësuar një qeverisje në koalicion, sigurisht në kushtet vështira, por që dukej. Tani, mendoj që rruga për të krijuar një qeveri tjetër koalicioni është e hapur nga vendimi i gjykatës kushtetuese, vetëm të shohim zhvillimet. Okay. Por nuk do të sugjeroja që politika të bëhet përmes protestave. Të kthehet në rrugë. E qartë, e qartë. Kjo do të dëmtonë në fakt. Më fal, Çako Çako, duhet të lexoj, më fal pak, duhet të lexoj pak reagimin e ambasadës amerikane. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë dhënë, kanë reaguar lidhur me çështjen e vendimit të gjykatës, thuhet. Në deklaratë. Deklarata është bave për vendimin e gjykatës kushtetuese, u bëjmë thirrje të gjitha institucioneve dhe partive politike të zbatojnë vendimin e sotëm dhe të gjitha vendimet e gjykatës kushtetuese të Kosovës. Ne kërkojmë nga të gjithë liderët të punojnë së bashku për një tranzicion të rregullt në interes të paqes, stabilitetit, prosperitetit për të gjithë qytetarët e Kosovës, thuhet në reagim. Pra ambasada amerikane bën thirrje për zbatimin e këtij vendimi. Bushati, a ke një koment për këtë vendim? Prisje? E para punës po nis nga kjo e fundit. Mos o çuditni, shumë shpejt do kemi një rënje të reputacionit amerikan, jo vetëm Shqipëri, por dhe në Kosovë, për mënyrën se si po sillen disa diplomat gangster me emrin e madh të Amerikës. Ajo që ka bërë Grenelli në Kosovë, në rëzimin e një qeverie si në kohë Kilit në vitet 70, gati-gati, për mua është skandaloze për çdo vend demokratik të botës. Po tani të kalojmë këtu. Unë as nuk kam kompetencën të gjykoj një vendim gjykatës kushtetuese. Por dua ta shoh atë që ndodh në Prishtinë si qytetar. Sot gjykata kushtetuese i ka dhënë viston e krijimit një koalicioni 5 kryetarëve partive që po ti mbledhësh votat nominale të gjithëve bashk, nuk kanë as sa vetëm votat e Albin Kurtit dhe as sa vetëm votat e Vjosa Osmanit. Pra, jemi në pikë që a mundet drejtësia, sa do e kulluar e argumentuar tjeta jo, ti kundërvijet vullnetit të masës të madhe të votuzve? E para. E dyta, gjithë debati që është truar, po të shofësh debatet politike të tyre ditve, është që a duhet të ngrihet vetëvendosja dhe përkrahësit e saj në protesta masive pas këti unë po e quaj grusht i shteti. Unë mendoj që po, pse po? Sepse vetëvendosja në 6 shtator kur ka dalë në zgjedhje, kredon e sajtë fushatës ka pasur shtetin e kapur. Dhe për këtë është votuar, bashkë me Vjosa Osmani. Mendoni që një gjykat kushtetu se një shtetit kapur mund t'japi një drejtësi drejt? Pra, kur ja kërkon votat
pjesës më të madhe të elektoratit. Me këtë slogan, nuk mund të bindesh një vendimi të marrë nga një instrument i shtetit kapu. Kështu që në këtë pikë, çdo protest, çdo lloj rezistence ndaj këtij vendimi ka legitimitet popullor sipas meje. Dhe e treta, po këtu hym pastaj në rrafsh politik, unë nuk e di si mundet të interpretohet nga ana juridike, po nuk shof që dy figura që bën fushatën pak muaj më parë, në 6 tetor, Albin Kurti dhe Vjosa Osmani, pra të cilve masivisht kosovarët ju dhan mandat për të qeverisur vendin, sot duhet dalin dhe qeveri të kemi prap Ramusha Radinaj, Abdulla Oti, edhe Kadri Veseli po doni, me gjitha i zdo marri pjesë vetë, po një pjesë e PDK-së e mbështet fort të koalicion. Do me thënë, jemi në rastin tipik, kur kastat shbëjnë atë që kërkojnë njerëzit me votë. Mullentin e elektoratit tonë. Unë do të filloj pak nga fundi, duhet të them që unë personalisht nuk kam ndonjë simpati për idet e Albin Kurtit, dhe mund mos bje dakord me asgjë ekonomike dhe politike të ti. Por, unë mendoja që zgjedhje e Albin Kurtit, kryeministër dhe ardhe vetë vendosjes në pushtet në Kosovë, ishte një gjë e mirë jo vetëm për Kosovën, por edhe për gjithë Shqipërinë. Se për problemi kryesor i shoqërive tona është ndarja nga shkuara dhe sidomos nga ato që Boshati quajti kasat e korruptuara, të cilat po i mbajnë vendet tona në lëngim përmes korrupsionit të vazhdueshëm dhe përmes përsëritjes së cikleve të keqeverisjes, kur palët ndrojnë karriken por nuk ndrojnë mënyrën e qeverisurit. Në këtë kuptim jam më vjen shumë keq që kjo nuk ndodhi. Gjithsesi, ne në Ballkan, ose ne në viset shqiptare, në Kosovë dhe në Shqipëri, duhet pranoj një gjë. Ky sistem ku ne jemi, funksionon me këto rregulla loje. Dhe ne duhet pranojmë që vendimi që ka shqetësuar është vendimi drejtësisë, është duhet pranuar nga gjitha palët. Çdo lloj tentative për të kundërshtuar këtë lloj vendimi, me protesta, me lëvizje politike, është i gabuar. Ne duhet pranojmë që shteti ligjor do të thotë shtet ligjor. Kur flet drejtësia, të gjithë duhet i binden. Koncepti i shtetit ligjor nuk do të thotë që gjithmonë drejtësia bën drejtësi, ashtu siç dëshiron çdo kush, por mesatarisht në afatgjat drejtësia, shteti ligjor sajon stabilitet dhe krijon mirëqenie. Në këtë lloj kuptimi, nëse nuk do të fillojmë të pranojmë shtetin ligjor duke pranuar vendimet e gjykatave, duke pranuar që ne e marrim pushtetin përmes zgjedhjeve, sado vërejtje që mund të kemi për vendimet e gjykatave, sado vërejtje që mund të kemi për manipulimin e zgjedhjeve, nëse ne nuk do krijojmë disa cikle pranimi të këtyre gjërave, nuk do përmirësojmë dot asnjëherë as drejtësinë dhe as zgjedhjet. Dhe që të vim tek Tirana që e lidhim. Unë jam dakord, zgjedhjet në Shqipëri, Edi Rama do mundohet të manipulojë dhe do t'i manipulojë pjesërisht. Por opozita shqiptare nuk ka asnjë lloj rrugë tjetër vetëm se të vejë zgjedhjet, të fitojë zgjedhjet. Të fitojë duke bërë gjithë popullin për vete. Të fitojë duke u humbur sepse ja vodi Edi Rama dhe të luftojë për t'i mbajtur dhe për të ardhur përsëri, kjo është çështje tjetër, por afatgjatë dhe në të mirën e shoqërive tona, ne duhet të mësohemi që kemi ardhur në një sistem në të cilin jo gjithë çdo vendim dhe jo çdo gjë që ndodh është perfekte dhe e përsosur, por ne duhet mësohemi që duhet të jetojmë të qeverisemi nga ligjet dhe jo nga gjykimet personale të politikanëve shqiptar, të cilat ndryshojnë sipas motit, dhe ndryshojnë sipas ditës dhe ndryshojnë sipas pragmatizmit politik. E fundit fare është kjo gjë ndodhi, vendvendosja ka një perspektivë të jashtëzakonshme, duke parë se kush duhet qeverisja duhet zvendësoj. Por çdo tentativë sot e vendvendosjes për të rezistuar, për të sajuar kauza të tjera do jetë dëmshme për të dhe mbi gjitha do jetë dëmshme për shoqërinë kosovare, popullin kosovar, por edhe për shqiptarët e Shqipërisë, që ne vazhdojmë akoma me metoda revolucionare, me metoda kur secili bën drejtsinë e vet dhe nuk lëmë asnjëherë ta bëj drejtsinë ai që është caktuar ta bëj drejtsinë. Zonja Kolçaku, edhe kur ai është i padrejt. Edhe kur ai është i padrejt. E fundit, çfarë ndodh nesër sipas jush? Shqyqoni, unë që më të vim tash ne do të ishim fajtu në një vendim gjykatës që është në frimen e kushtetutës dhe në zbatim të kushtetutës, por jo me rishkrim të kushtetutës, sepse dhjetë një fili që vetëm në... Sliter një regjia. Po mund të të amandamentohet kushtetuta, por jo asë qoftë edhe në gjykatë kushtetuse. Ashtu, si që tha këtu, tashmë do të bëhet një precedent, po si duket këj precedent po vendoset, sepse këta që mërën sot që mërë këj vendim,
si duket në të ardhmen, gjithnjë është parapo që lëvizja vendose do të fitojë zgjedhjet dhe pastaj të bëhet grupimi humbësve duke e humbë plotësisht arsyeshmërinë e mbajtjes së zgjedhjeve dhe arsyeshmërinë e një fituesi, sepse e dim që në të kaluarën vitin 2014 kur ka pas tentativë që i dyti dhe i treti të formojnë një qeveri, është pamundësuar me muaj të tërë, 5 muaj kemi qenë pritje derisa Partia Demokratike ju mundësuar që ta gjejë një partner dhe ta formojnë atë qeverin. Do të vazhdimisht ndrohen rregullat për derisa bëhet fjalë për një subjekt e cili sot e ka presidentin e shtetit. Krye dhe ky njeri tashmë është ditë që në lojë është një njeri që është duke i përëndu karjera dhe është dashtë të arsytohet një dekret antikushtetus, që përfundimisht është antikushtetus. Sa do që sot është marrë një vendim si i tjilë i gjykatës, si që tash që ne do të analizojmë dhe ne kemi shtru pyetje edhe në Komisionin e Venecias. Mirë po, unë mendoj që përfundimisht, sot është përmbys demokracia në Kosovë. E kuptoj. Se Amini do... Dëgjojeni pak, se Amini do të thotë diçka. Po? Unë jam dakord me ju që ky është një vendim fatkeq. Mund mendoj që është dhe një vendim i cili nga ana emocionale është i prekshëm. Por realiteti është pak më ndryshe. Ka dy fakte thelbësore. E para është një vendim i gjykatës kushtetuse. Në çdo shtet ligjor, sa do i mangë të jetë, sa do problematik të jetë, kur flet gjykata kushtetuese, duhet të binden. Se në qofse nuk bindemi me gjykatë kushtetuese, atëherë s'duhet kemi gjykatë kushtetuese, duhet kemi armët dhe secili pastaj ka drejtsinë vet me armë dhe e vendos. E para dhe e dyta. Mbarova dhe e dyta. Në vendin që kushtetuta. Kushtetuta është mbi gjithë. Patjetër, po kushtetuta, patjetër, po kushtetuta. Patjetër, po kushtetutën e gjykon vetëm gjykata kushtetuese. Askush tjetër, ne mund kemi mendime, ne mund t'japim opinione, por në një shtet të së drejtës, në një shtet ligjor, në një demokraci sado, sado opinione pra mund. Do kthehemi. E dyta është kjo gjë. Kemi një realitet tjetër. Sot vetvendosja ka rreth 20%, 25% parlamentit. Gjitha partitë tjera që janë bërë bashk, për të cilat unë nuk kam asnjë simpatie, janë zgjedhjet. Nëse është kjo përcindje, po përcindje ka ndryshuar. Një minutë, zonja Kocaku, ta mbaroj. Zonj, po ka një realitet, zonj, që aty ka parti si LDK-ja, PDK-ja dhe gjithë të tjerat që bashkë kanë një shumicë në të votave në parlament. Ky është realitet. Unë këshilloj. Dhe që do të thotë, fryma e kushtetutës është që ata që kanë shumicën në parlament duhet kenë qeverinë. Kjo është koncepti i shtetit së së drejtës dhe i një republike parlamentare. Qfarë kuptimi do t'jenë zgjedhjet? Qfarë kuptimi do t'jetë që dikush t'i fitoj ato zgjedhjet? Për deri sa o mundësit, gjithë një do t'kenë mundësi. Me këtë president... Por shiko, ju nuk i keni fituar, zonjë, ju nuk i keni fituar zgjedhjet. Ju jeni partia që keni dale para në zgjedhje. Zgjedhjet në Kosovë... Zgjedhjet në Kosovë... Zgjedhjet në Kosovë nuk i ka fituar askush. Ju jeni dy parti që jeni pothuajse njësoj. Po të kishit fituar ju zgjedhjet 50 plus 1%, nuk do ishte kjo diskutim. Ne diskutojmë sepse ju si keni fituar. Ju keni dalë partia e parë dhe unë po ju them një gjë. Në zgjedhjet e ardhshme merrni 50 plus 1%, ju e dini me që motor ka dalë në zgjedhje Lidhja Demokratike e Kosovës, me motor besa, me një grua e cila i praktikisht gati edhe justoni fitore. Pa tjetër, pa tjetër është... Dhe vitin vetëvendosje, dhe sot votat jonë në njëre e nanë, mirë po nanën, jonë grabicit e pushtetit. Pa tjetër, po, kjo është vlerësim... Kjo është vlerësim... Si do tjetë rezultatë i zgjedhjeve? Zonjë, kjo është vlerësim... politik, vlerësimi duhur politik, dhe është vlerësim emocional i duhur. Unë mund të them me siguri që LDK-ja ka tradhtuar interesat e publikut. Pa tjetër, i ka tradhtuar. Por LDK-ja do të apsoj në zgjedhjet e ardhshme. Sot, LDK-ja ka të drejtë që t'ju marri votën njerëzve, ti gënjej, ti mashtroj, dhe kur të vijë herës tjetër, do në të shkohet nga njerëzit. Dhe për juve, unë, edhe po them edhe sinqerisht, mendoj që juve i ka ndodhur një gjë e mirë sot. Sepse në kushtet që ishit me këtë lloj parlamenti, edhe me papjekurin tuaj për të qeverisur mungesën e përvojës, nuk do ishe në qeverisje lehtë e juaja. Jam i bindur që po t'jeni të duruar, do vini më fuqishëm mbrapsht. Do pësi mungesën, sepse Lëvizja Vetëvendosje nuk e ka pas deri tani qeverin, mirë po ka në institucione, ku e keni pa ju elementin e papjekuris në këtë qeverisje, sa do të shkurt, unë mendoj që gjitha rezultate të regojnë pozitiv, si do mos, nëse po flas politikisht, po flas politikisht.
Po diskutimi është politik, jo po rezultate. Jo rezultate qeverisëse. Është absurde, është pa drejt që unë dëgjoj që ju kërkojnë juve llogari për cilësinë e qeverisjes. Të gjithë që ja kërkojnë është krejtësisht e pa drejt dhe është abuzive. Por unë po them politikisht, disa veprime që ju bët politikisht dhe mund mos i bënit. Dhe ndoshta kjo ishte një farë përvojë edhe duke. Unë dua të dëgjoj edhe profesor Milan, po profesor Milo. Milo. Tani unë e quajt ka përzyer vendimin gjykatës kushtetuese e sjell politikën e Kosovës në një fazë tjetër. Dhe ajo që është kryesore tani është se si qeveria e re që do të krijohet do të përballoj problemet që ka Kosova. Në radhë të parë del në rend të ditës ato çështje të cilat kanë mbetur pezull dhe në mënyrë të veçantë çështja e rifillimit të negociatave midis Kosovës dhe Serbisë dhe arritja e një marrëveshje gjithëpërfshirëse. Ky është problemi kryesor tash që del në rend të ditës dhe që do dëshmoj se si janë të orientuara partitë politike në Kosovë. Pra ju mendoni, profesor, ju mendoni që Albin Kurti do ta pranojë këtë vendim pa protesta, pa. Un besoj që është në të mirë të vetëvendosjes dhe në të mirë të Kosovës që partia vetëvendosje dhe kryetari i saj Albin Kurti ti rikthehen jetës parlamentare normale, të luftojnë fort atje përmes shpalosjes të alternativës së tyre, e cila është simpatike dhe që ka një mbështetje të gjerë në Kosovë, dhe përmes përgatitjes për zgjedhjet e ardhshme parlamentare, të cilat mendimi im është prapë që do vinë shpejt, të mund të garantoj një fitore tjetër. Por problemi kryesor tani edhe më fal, Zoja Kolçaku. S'kam mbaruar akoma, ju lutem. Problemi kryesor është tani se me fitoren e partive që kundërshtuan Albin Kurtin, në të njëjtën kohë mendoj që ka fituar edhe opcioni amerikan. Atëherë, po, me që jemi këtu, Grenell sapo ka folur dhe ka thënë që gjykata kushtetuese foli, thotë deklarata e tij, që të sigurohet paqja dhe stabiliteti dhe integriteti i sistemit drejtësisë në Kosovë, çdo kush duhet të respektoj vendimin e gjykatës, mezi pres thot që të vazhdoj punën me popullin e Kosovës, me qeverinë e Kosovës, që të sjellim prosperitet dhe zhvillim dhe punë rajonit. Kjo ishte pak a shumë një përkthim simultan ajo që pash nga deklaratën e Grenellit, po sapo ka dalë mend që qasja amerikane për negociatat Serbi-Kosovë pra u bë realitet dhe tani do kemi një rinisje të negociatave dhe një rol të drejt për drejt të presidentit Thaçi në këto negociata. Sepse një nga çështjet e diskutuara më së shumti në Kosovë ka qenë pikërisht kjo. Kush do të presojë negociatat? Do jetë presidenti apo kryeministri? Me këtë rast, me vendimin e gjykatës kushtetuese, unë mendoj që presidenti Thaçi mori një legitimitet dhe që do të vazhdoj të kryesoj negociatat në lidhje me marrëveshjen me Serbinë. Bushat, nga anë tjetër, nga anë tjetër, ja lejon ti presidenti vazhdimin e negociatave, ai nuk e ka. Një minutë, Zoja Kolçaku, se nuk ka mbaruar, ju lutem, prisni të mbaroj zoti Milo, ju lutem. Nga anë tjetër mendoj që ka Bashkimi Evropian, i cili edhe ai qartazi kishte dhënë një mbështetje kryeministrit Kurti, paktën në dukje dhe nga shumë shenja kjo dëshmoj, tani duhet që të afrohet dhe të përpiqet së bashku me Shtetet Bashkuara të Amerikës ajnë një qëndrim unik në negociatat të ardhshme dhe të ndikojnë në unifikimin e qëndrime klasës politike në Kosovë, me qëndrim që negociatat të jenë gjithë përfshirëse, okay, të jenë unilaterale. E qartë. Okay, Bushaf.
ne bëjmë një gabim se kur flasim, gjithmonë flasim Albin Kurti, Hashim Thaçi, Ramush Aradinaj. Dhe nuk e shohim të përkthyer situatën politike ke njerëzit. Sot është një ditë e zezë për Kosovën. Janë thirrur qindra mira njerëz të votojnë në 6 tetor dhe vota e tyre sot po përdhoset. A e kuptoni, ata njerëz që kanë votuar në shumicë, kanë votuar kundër një sistemi. Dakor, dakor, për ç'duhet të bëjnë? Dakor. Dakor, nuk është. Ç'duhet të bëjnë? Ç'duhet të bëjnë gjykata kushtuese ka një vendim. Ata njerëz që kanë përmbysur makinat e Unikut, s'kam se mos përmbysin makinat e presidencës dhe gjykatës kushtetuese më shumë e thjeshtë. Ore, kthehet vendimi i gjykatës? Jemi mësuar që jetojmë në një rajon jo vetëm çfarë do vendosen më pasaj. Vendimi i gjykatës është. Ja i përmbysën, morën dhe pushtetin. Çfarë do ndodhin pasaj? Atëherë un po të bëj kundrapyetje, kush është rruga tjetër? Pas çdo padrejtësie të një kaste, ne duhet ulim kokën dhe të pranojmë padrejtsinë. Jo, pra jo. Çështja është e tillë që e njëjta gjë ndodh edhe këtu. Nëse shikoj, ka një pyetje. Ne themi, dëgjoj, kemi e vendosur gjykata kushtetuese. Ne në Shqipëri jemi mësuar me atë gjykatën kushtetuese që kur ishte Partia Socialiste pushteti jepte 20 vendime kot më kot edhe deputetëve. Në Kosovë jemi mësuar me gjykatë kushtetuese që kur i duhej Hashim Thaçit për të bërë qeveri, jepte një vendim totalisht kundërt nga vendimi që ka dhënë sot. Pra, janë vendime pjella të drejtësisë, apo janë vendime të një drejtësie të marë peng nga një kastë. Në qoftë se vendime të një drejtësie nuk përputhen me vullnetin e shumicës të votuzve, janë vendime ilegjitime dhe lind e drejta nga ky moment për çdo lloj hapi tjetër për t'i kundërshtuar ato. Tani un po marr këtë dhe po them ndryshe. Po. Se e para punës, se çfarë është shumicë në këto kushte në Kosovë është e debatueshme. Sepse Vjosa Osmani ka marrë një pjesë të votave, po edhe LDK-ja ka marrë një pjesë të votave, edhe partia ka marrë vota. Pra, me çfarë slogani? Problemi, me çfarë slogani kundër shtetit të kapur? Dhe ti bësh qeveri prap duke mbajtur shtetin e kapur. Po shoh çfarë po themi. Ne po themi këtë gjë, ne po themi këtë gjë, që e para punës koncepti i shumicës është problematik. E dyta është çfarë është e drejtë është subjektive. Në këtë sistem që ne kemi pranuar që të themi, e drejtë është çfarë thot gjykata kushtetuese. Ose ne, ose ne. Revolta ndaj padrejtësisë. Një sekond. Ose ne themi, ka një mënyrë tjetër. Kemi gjykatën kushtetuese, ajo merr vendim, po na pëlqej, themi është drejt. Kur s'na pëlqen, dhe po qëse shikojmë se kemi ca njerëz për qark, i mbledhim këta dhe i bëjmë gjykatë kushtetuese. Kjo nuk çon asgjë. Ka një minutë tjetër. Ka një minutë tjetër. Ja vetëm këtë gjë. Ka një minutë tjetër. Ti nuk bie dakord me vendimin e gjykatës kushtetuese, po çfarë bën? Vetë edhe fiton më shumë vota në KUVM. Vetëm zgjeta është fiton më tepër. Dhe gjithë sistemi zgjeta është fiton më tepër. Se duhet shtruar pyetja. Nuk po akuzon njëri që janë vjedhur votat në Kosovë. Të vënë prapë zgjeta fitoj më shumë. Shtruar pyetja. Duhet shtruar pyetja se përshëndeti sot ai Grenelli. Po. Pse ra Albin Kurti? Për interesa jo të shprehura. Po e quaj patjetër. Se hoqi gjithë ai dutët nga bordet e kapësve të shtetit, sepse nuk u treguaj gatshëm si gjithë tjerët që çfarë do ti grenë. Jam dakord me ty. Për bërë tenderat dhe për gjithë gjërat. Jam dakord. Mbaroj. Pra, do me thënë, në qoftë se ne kemi një sistem kush do të mbroj interesat e popullit, kasta edhe poshtë, atëherë ky sistem duhet kundërshtuar me të gjitha mënyrat. Në qoftë se bëhemi legjitimist dhe pranojmë çdo gjë që na imponon kasta, dakord jam me ka një problem, ka një problem. Pra ti po thua që vetë vendosja në këto kushte, mos presi zgjedhjet e ardhshme, mos e pranoj këtë gjë, po do të dali dhe vetë vendosa nga një krah, LDK-ja me PDK-n me të vetët nga ana tjetër dhe këta do ndeshen në sheshin qendror të Prishtinës. Sepse ka një problem shumë të madh. Për çdo lloj mbështetës së LDK-s ka dhe të PDK-s. Padyshim, për çdo mbështetës të opozitës ka dhe të Edi Ramës. Atëherë si do e zgjidhim këtë çështje? Me një përleshje ke sheshi Skënderbej? Apo do preshim zgjedhjet e ardhshme dhe do bëjmë shumicën? Atëherë pse njerëzit nga një parti me që ka filluar vetëm para 15 vjetësh e quan vetë vendosjen për partinë e parë në Kosovë. Po shkak të zhvinjimit. Ishte, jo,
ishte partia që tregoi që dhe me mënyra radikale dhe me përmbysjen e makinave tumnikut dhe duke thyer xhamat e qeverisë dhe duke hedhur gaz lotësjellës parlament, pra për të mbrojtur interesat e shumicës, ishte gati dhe të shkontër ditë vepimeve radikale, sepse jetojmë në një rajon që njerëzit janë lodhur dhe janë mërzitur deri këtu me ata që konformohen me interesat e një pakice dhe një kaste. Po të jap të drejtë për pjesën që ata treguan përmes veprimeve që kanë integritet dhe kurajo, por ne jam i bindur që kosovarët votuan për vetëvendosjen, sepse vetëvendosja premtoi që do ishte një forcë e ndryshme nga ajo e demonstrata. Duhet vazhdoj me një rrugë. Duhet vazhdoj me një njëjtën rrugë. Prap të vejnë të marrin vota, të marrin shumicën dhe të qeverisin. E fundit një batutë për zonjën Kolçaku, se më duhet ta mbyll, po Kolçaku? Ju ndoshta keni qenë dëshmitar se si erdhi te prishja e bashkëqeverisjes, një harmonizim i aq të mirë me zotin Veliu, me presidentin e vendit. Ashtu do të thotë ishte nevoja që lëvizja vetëvendosje ta fitonte zgjedhje, ta bënte një bashkëqeverisje të shkurtër, e cila u minu më një herë me zgjedhjet në Podujev, me një njerëz i cili vendosi me dëshirën e vet bëhet ministri i punëve të brendshme. Dakor, dakor, po çfarë do të bëni tani? Jo, po do të tregoj se kjo është pjesë e një plani, një komploti, dhe sot vërtet është ditëzije në Kosovë, u përmbys demokracia, u përmbys vota e qytetarëve, humbi kuptimi i zgjedhjeve dhe sot shtrohet pyetja, a mendoni ju që është lehtë për neve të kthehemi në monopolit 20 vjeçar të njerëzve të korruptuar, zhytur, krim të organizuar dhe krim dhe institucionalisht. Dakor, votuesit e PDK. A mendoni që është lehtë për neve? Çfarë do të bëni konkretisht? Zonj, unë kam një pyetje. Atëherë, nuk kam më minuta, duhet ta mbyll. Mirë, sot ne tash qet, ta pranojmë dhe tulemi ne, edhe tash flasim qet në parlament, ne të presim me vitena për në një shtet kapur, kur unë nuk e di a ka institucion përveç qeverisë ku ka ardhur Albin Kurti, që nuk është ende i kapur këtë vend. Ju e dinin me çfarë pengesa kemi pas sot të fillojmë me një farë ndryshimin këtë vend në një shtet kapur, fillim nga kokat e bishti. Okay. Mirë pa tjetër. Sot, jo ditë zije, po ta dini që duhet ta mendojmë se thjesht a ka më kuptim të bëjmë zgjedhje, po shkojmë si drejt një shteti autokratik, drejt një shteti presidencial, ku një president mos të mendon që do të ketë mundësi me zbatu marveshje për shkëmbim teritorish, si që tha këtu tja ja e pjim në atash kompetencen e krye negociatorit të një marveshje të ashtë finale, atëhere. Që mundemi na shumë shpejt me bo një marveshje finale, për deri sa njerë si kapiten Dragani atje bën kandidat vrasës ordiner për deputet për parlament Sërbis, okay. Në një Sërbis nuk edhe asë një provë që po ndryshon, ndërsa ne koncesionet vazhdushme. E qartë, zënë Kolçaku, atërë, se kjo është diskutim tjetër. Nuk e di. Kjo është diskutim tjetër. Sigurisht, ju do merni, më fali, sigurisht, vendosja do marrë vendimet e veta. Lajmi doli vonë në mbrojmje, sigurisht që edhe ju duhet konsultojni me partinë. Lajmi është në nxehtë, do të vazhdoj të jetë headline, sigurisht javën që vjen. Kërkojnë dje se nuk kam më minuta, duhet ta mbyll patjetër, kam të kaluar çdo minutazh transmetimi, duhet ta kisha mbyllur 15 minuta më parë. Profesor Milo, faleminderit shumë. Zoja Kolçaku, faleminderit. Ju pres në emisionet e tjera sepse sigurisht tani situata në Kosovë do marr edhe më tepër vëmendje edhe nga emisionet e Tiranës. Faleminderit edhe një herë dhe natën e mirë. Sigurisht falenderoj edhe Bushatin dhe Seaminin që ishin sonte në studio, por mbi të gjitha i falenderoj që kanë qenë me mua në këto 3 muaj të vështirë të pandemisë. Jo në studio, po nëpërmjet Skype-it, që nuk kanë përtuar asnjëherë, kanë qenë disponibël edhe me të njëjtin devocion e përkushtim. Sigurisht duke falenderuar ata, falenderoj të gjithë personazhet që kanë qenë në Open gjatë maratonës 3 mujore. Ju kujtoj, ne kemi qenë 4 herë në javë në transmitim për 3 orë me radhë nga ora 21 deri në orën 24. Dhe një falënderim i veçantë i shkon sigurisht edhe mjekëve që u bën personazhe në Open, mjekët që kanë qenë referencë për ne dhe për ju që na kanë shpjeguar gjithçka, na kanë motivuar e shpesh edhe qetësuar. Një falënderim i veçantë në përfundim të kësaj maratone, pasi ju kujtoj që nga e hënë ardhshme ne kthehemi në një regjim normal transmetimi, pra në regjimin ton tradicional të hënë dhe të enjte nga ora 21 deri në orën
23, ndaj më duhet që në këto momente të bëjt disa falenderime. Një falenderime veçantë të shkon stafit të ngushtë të emisionit Open, me një përkushtim tjerë zakonshëm kam punuar në këto 3 muaj dhe do i përmend emrat e tyre, Jona Asia, regjizore e emisionit Open prej 9 vitesh, edhe pse në këto 3 muaj ka bërë vetëm regjizore, në gazetare, psikologe ndo njëherë, Alen Gjelili, një gazetari përkushtuar, gjithashtu, Gent Albani, i cili u afrua me ne vonë, po në mënyrë shumë efikase, dhe të gjitha ta që kanë dhënë kontributet të veçanta që ky program të ishte këto 3 muaj një sukses, dhe suksesi ynë përkthehet sigurisht në shërbimin që ju kemi bërë qytetarëve në këto 3 muaj. Gjithsesi, më duhet në mënyrë të veçantë falenderoj për sakrificën e tyre të madhe të gjithë stafin e Top Channel. Çdo tekniku, çdo kameramani, çdo operatori, sepse kanë realisht punuar në një terren shumë të vështirë dhe duke sakrifikuar jetën e tyre. Më duhet t'i falenderoj të gjithë nga sanitarët, teknikët, si thash personazhet, Olti Shullën që ka qëndruar me mua dhe nuk ka përtuar asnjëherë të jetë make-up artist këtu në çdo moment, edhe në ato ditët e vështira të Marsit, ato kanë qënë ditët e vështira të Marsit, ju kujtohet. Kështu që do kem pa tjetër harruar dikë, i kërkoj fjalje, nuk do atë përmond më te për emra, gjithsesi një falenderim dhe për ullje për gjitha ta që kanë qënë në kryetët e tyres në këtë periud vështirë dhe kanë tërguar një sens shumë të lartë, qytetarie dhe profesionaliteti. 30 sekonda për një material që risiel pak në vëmëndje atë atmosferë dhe ndajme më pasë bashku.